Mbrëmje nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion, siç kemi anoncuar dhe në mbylljet e emisionit djeshëm. Emisioni sotëm fokusohet në prezantimin e programit elektoral të Partisë Socialiste. Në prezantimin e programit, thash siç anoncuam dhe dje në mbylljet e programit, pra të emisionit djeshëm ku ishte prezantimi i programit Lëvizjes Socialiste për Integrim, është Partia Socialiste që ka ditën ose radhën e saj të prezantimit të programit në një panel që kryesohet nga kryetari i partisë, zoti Edi Rama. Mirëmbrëmje se keni ardhur, zoti Rama. Mbrëmje. Sikurse në rregullat përcaktuara që vijnë që nga fushata e kaluar në panelin e sotëm, kryetari i Partisë Socialiste shoqërohet prej 4 ekspertësh të kësaj partie, po dyshim kandidat për deputet, duke nisur nga zonja Eglantina Gjermeni. Mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zonja Gjermeni. Zoti Shkëlqim Cani, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zonja Cani. Zoti Sajmir Tahiri, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zonja Tahiri. Zoti Ilir Beqja, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zonja Beqja. Përball 5 përfaqësuesve të Partisë Socialiste është një panel gazetarësh, duke nisur me zotin Mentor Nazarko, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zoti Nazarko. Zotin Andi Tela, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zoti Tela. Zotin Armand Shkullaku, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zoti Shkullaku, sa letra pas keni marrë me vete. Dhe mos e po i rregulloj. Jo, vetëm gjej radhën se mos e thuash gabim. Henri Çili, mirëmbrëmje, mirë se keni ardhur zoti Çili. Ju pas keni ardhur edhe me librin e rilindjes me vete. Po. Për një rilindje, jo të rilindjes. Bashkë me kritikën liberale mbi këtë. Duket që është në librin Roz. Duket. Edhe fletë atyshme. Zoti Rama, besoj që rregullat janë ato të përcaktuara që në momentin që kemi komunikuar me email, ju do të keni drejtën e prezantimit 4 pikave kryesore, të cilat do të marrin rreth 20 deri në 30 minuta secila me nga një ekspert dhe pas me shpjegimin tuaj, keni të drejtën që rreth 30 minuta merrni pyetjet e gazetarëve për çështjet konkrete që përcaktoni. Më pas është ajo që quhet pjesa më e rëndësishme nganjëherë, që është tema e lirë, por gjithmonë pyetje politike në funksion të programit. Shpresoj që nuk do ketë aq batuta sa kanë pasur intervistat tona të fundit, sepse nuk është rradha sot, është një emision i fokusuar tek programi. Besoj që dikush nga ekspertët tuaj, mbasi ju të më thoni cilat do jenë 4 pikat, duhet vit t'i prezantoj këtu, nuk kanë frikë nga Shkopi, besoj përfaqësues të Partisë Socialiste, pavarësisht problemeve së fundmi që kemi pasur me të. Nuk e di se cilat janë pikat që ju do përcaktoni fillimisht. Deri në datën 23 jemi pa Shkop, kështu që s'ka problem, mund të kemi tëndin. Deri në datën, pse keni ndërmend merrni Shkopin mbas 23-shit? Ligji i Shkopit. Unë për çdo rast jam si sa buletini kam dhënë Shkop dytë, mund t'ju ja jap njërin. Nuk gjelem pa Shkop. Cilat janë 4 pikat kryesore që do prezantoni zoti Rama sot? Tani unë do dëshiroja në qoftë se më lejohet sigurisht që të bëj një prezantim të përgjithshëm. Të vini ju këtu? Po, po më shumë përgjithshëm. Ja të mas pastaj... Shkopin, kush është më i gjatë, të jap më të gjatin. Dhe pastaj pa, nuk kam nevojë për shkop. Ky i kuqi. S'ka problem, e luaj vetë rolin e Shkopit, sigurisht punë. Po normal. Unë dua vetëm të bëj një prezantim të përgjithshëm. Dhe rastisht me formatin tuaj, programi ju ndahet në fakt në 4 pjesë. Do kisha dëshirë na ndihmonte regjia me shfletimin. Pjesa e parë, më saktë, në qoftë se do të them, programi fillon me një shprehje të Migjenit për një ide të re, ideal bujar, për një agim të lumë dhe të drejtë kombëtar. Dhe pastaj ka një hyrje... Shpresoj që hyrje, në programi mos ketë fatin tragjik Migjenit. Ka një hyrje timen, më tutje vazhdon me hyrjen tjetër, me një shpreje të në infrashrit, që i hapë rrugë parathonis programit, që është prekim urtësi, të zëmudën e mbarë, të njallim Shqipërinë. Dhe më tutje vazhdojmë me 4 kapitujt e programit. Që janë? Në fillim kemi pjesën e rimëkëmbjes së ekonomisë, mos se po kthehemi shumë mbrapa, pjesën e rimëkëmbjes së ekonomisë, pastaj vazhdojmë me brenda rimëkëmbjes së ekonomisë kemi mirëqenien përmes punës, kemi ekonominë prodhuese dhe shërbimin cilësore, kemi dhe rilindjen e fshatit. Pastaj vazhdojmë me ripërtritjen e shoqërisë, shërbime publike sipas nevojës, jetësim të mundësive të barabarta, arsim cilësor dhe shkencë bashkohore, kulturë, mjedis, sport, jo, mos hym drejtë në përmbajtje. Po. Dhe pastaj vazhdojmë me rivendosjen e demokracisë dhe ribashkimin me Europën. Atëherë, tek pjesa e parë, tek ribëkëmbja e ekonomisë, po prek vetëm disa nga angazhimet tona, heci më përpara, jemi tek angazhimi ynë për krijimin e 300.000 vendeve të reja të punës, duke folur për punësim real. Zotimet tona pastaj janë zbërthyera, besoj se do kemi mundësi t'i diskutojmë më tutje.
nga viti 2008, bazuar në statistikat e qeveris, përkasisht instalit që varet nga kryeministri, kanë humbur vëndin e punës 51.000 vetë. Vazhdojmë më tutje, angazhimi tjetër, taksimin ndershëm progresiv, që ullë taksat për 95% të shqiptarve, dhe këtu vim me zotimet konkrete, është taksimi për të ardhurat personale. Vazhdojmë me mbështetjen e sipërmarrjes, kalojmë tek angazhimi për një fraktim, një partneriteti të ri me biznesin dhe sipërmarrjen, vim me zotimet dhe këtu duhet të nënvizoj zotimin ton për taksën zero për biznesin e vogël dhe për përgjysmimin e tatimin mbi vlerën e shtuar e tatim fitimit 10% mbi biznesin e vogël. Vazhdojmë me angazhimin tjetër për borxhin, borxhin nën kontroll, deficit dhe borx publik nën kontroll përmes politikash të përgjeshme fiskale. Këtu jemi në situatën e mbytjes nga borxhi. Praktikisht sot borxhi është rritur në 3.000 dollar për frym, zotimet vazhdojnë. Shkojmë më tutje, këtu dëshiroj t'i referohem Sami Frashit, për shkak se tingëllon jashtëzakonisht aktual, lidhur me projektin, me mega projektin në fakt në letra dhe në propagandë, por jo në realitet të rrugëve. Sami Frashi thotë, qysh në vitin 1899, udhët për të cilat tani shqiptarët paguajnë aq sa mund të shtroheshin të gjitha udhët e Shqipërisë në flori, mund të goditen me fort më pak argjënd për një qeverie të drejtë dhe me nderë. Vazhdojmë me ekonominë prodhuese dhe shërbimet cilësore. Shkojmë më tutje, turizmi gjithvjetor dhe mbarkombëtar është një angazhim i ynë që Shqipëria të bëhet një prej destinacioneve turistike në Ballkan, por dhe pjesë integrale e ofertës turistike mesdhetare. Do të flasim më konkretisht, ndërkohë që i referohem, fal vetëm një sekondë, i referohem një fakti këtu sipas qeverisë. 2005-2012, turizmi ka sjell 2.3 milion turistë më shumë. Mirpo ka sjell 128 milion euro më pak. Vazhdojmë më tutje. Miliard tot këtu. Është gabim. Shkojmë më tutje. Ecim me zhvillimin e integruar rajonal, angazhimi ynë është zhvillimi qëndrueshëm i territorit si vepra më e madhe publike e shtetit. Shkojmë më tutje me mirë administrimin e pasurive natyrore. Angazhimi ynë është përmirësimi rrënjësor i administrimit pasurive natyrore, duke i kthyer ato në dobi të vendit të qytetarëve. Dhe këtu kemi një fakt tjetër, 455 milion dollar sot vjen grabitën humbasit nga menaxhimi korruptiv i naftës në vend. Vazhdojmë me pavarësinë energjetike. Angazhimi ynë është një sistem elektroenergjetik efikas që ofron energji të vijueshme, të stabilizuar dhe me çmim të përballueshëm. Zotimet janë më poshtë, do diskutojmë. 1 miliard dollar borx kemi akumuluar vetëm nga keq menaxhimi i sistemit elektroenergjetik sot. Vazhdojmë me infrastrukturën. Angazhimi ynë është krijimi i rrjetit të unifikuar transportit, si jenë komunikuese për të realizuar shpërndarjen e barabartë të mirëqenies dhe të vlerave ekonomike në vend. Për ne ka një vizion të ndryshëm nga ai me cilin hasemi se çfarë do të thotë investosh në infrastrukturë dhe si duhet investuar në infrastrukturë, do diskutojmë më tutje. Për sa i përket standardeve europiane, atë që në Bashkimin Evropian quhet autostradë, me ato standarde, me ato kritere, në Shqipëri nuk e gjen, është 0 kilometër autostradë. Vazhdojmë më tej, mos qëndrojmë, vazhdojmë më tej, angazhimi tjetër lidhet me zgjidhjen për pronat, mbyllja e një cikli shekullor paqërsie me pronën. Qeveria në 7 vjet ka regjistruar vetëm 6.000 prona, mesatarisht 2 në ditë. Mbetet për të regjistruar dhe 1.500.000 prona. Vazhdojmë, këtu përsëri kam dëshirë të ndalem për të referuar përsëri Sami Frashëri, është shumë aktual, 1899, pas udhëve, rrugëve, më e para punë për të bërë është Myzeqeja. Kjo fushë e gjërë është një magje e madhe që mund të shej gjithë Shqipërinë dhe të nxjerrë dhe shumë drithë e tjera gjëra, po që ndërtohet si duhet. Vazhdojmë me rilindjen e fshatit. Ne shohim tek rilindja e fshatit mekanizmin zhbllokues për ekonominë tonë, në funksion të punësimit, në funksion të prodhimit, në funksion të rritjes së mirëqenies dhe të rritjes ekonomike. Angazhimi ynë është për një ekonomi rurale moderne dhe prodhuese që furnizon tregun e brendshëm me prodhim ushqimore dhe gjeneron të ardhurat të larta për fshatin. Zotimet janë më tutje, do të kemi kohë diskutojmë, blegtori dhe bujqësi e zhvilluar. Angazhimi ynë, fermeri, përfituesi drejt për drejt
i skemave të mbështetjes në të gjithë vendin, larg diskriminimit politik dhe praktikave korruptive që sot janë të kudo ndodhura dhe që e kanë cënuar rënd fermentin shqiptar. Vazhdojmë me zhvillimin rural modern, ne nuk flasim për një zhvillim të copëzuar, sepse për ne zhvillimi copëzuar është rënim, ne flasim për zhvillim rural modern dhe të integruar, që do thotë riorganizimi sistemit kombëtar të prodhimit rural dhe kontrollit të materialit bimor të certifikuar në përputhje me agjendën e Bashkimit Evropian 2010-2020. Fakt, 37% e tokës në vend sot punohet me dorë dhe 12% e tokës sot punohet me qe apo qe i thënçin se mund të jenë edhe mushka apo dhe gomer. Vazhdojmë me ripërtritjen e shoqërisë. Shqiptarët meritojnë shumë më mirë, nuk diskutohet. Këtu do të ndalem vetëm një sekond tek Hasan Prishtina. Mirërisht në vendin tonë, shpërdorimi i pushtetit është një gjë e zakonshme, prandaj kësaj detyre, sado e vështirë qoftë, ne duhet i kushtojmë vëmendjen e duhur. Heci me shërbimet publike sipas nevojës. Këtu jemi tek një nga angazhimet tona më solemne dhe më radikale, kujdes shëndetësor universal, me mbulim universal, falas sipas nevojës për gjithë shtetasit me banim të përreshëm në Shqipëri. Shkojmë më tutje për kujdesja për fëmijët dhe familjen, angazhimi ynë shërbime universale për gjithë fëmijët dhe qeverisja si partnere sociale e familjes. Një në çdo 3 fëmijë në Shqipëri jeton sot në një familje të varfër. Vazhdojmë me luftën ndaj varfërisë dhe përjashtimit social. Angazhimi ynë, politika parandaluese, aktive dhe efikase për reduktimin e varfërisë dhe përjashtimit social. Këtë do ta shikojmë më tutje, ne e lidhim shumë fort me luftën kundër kriminalitetit, me luftën kundër pasigurisë në vend. Vazhdojmë më tutje, jemi tek pensionet dinjitoze, angazhimi ynë, pensionet dinjitoze për të nxjerrë moshuarit nga varfëria. Rritja e pensioneve në vitin 2012, fakt, është më e ulta në 22 vitet e fundit. Shkojmë më tutje, përsëri kthehemi te Sami i Ujiri i mrekullueshëm, një popull që rrvatet, të rrizet të edukoi vetëm meshkujt, i përngjit atij i cili ngre një ur pa themel mbi rër, dhe një ditë kur të bjerë shi e sheh se ura rënohet. Pra jemi tek jetësimi i mundësive të barabarta, ecim më tutje te barazia gjinore, tek angazhimi ynë, fuqizimi real i grave dhe vajzave dhe mundësitë të barabarta për të gjithë gratë dhe burrat, duke kthyer në realitet barazinë gjinore në çdo aspekt të jetës. Shkojmë më tutje, përparësi rinis, angazhimi ynë, krijimi mundësive reale për të rinjt, mbështetja e angazhimit rinor dhe përkraje për çdo të ri, vajzë dhe djalë në vendin tonë. Heci më tutje, këtu është dyfishimi i madh shpërblimin për gjithë përfitimet e shërbimit ndaj veteranëve dhe zgjerimi i spektrit të tyre shërbimeve tek respekti për veteranët. Paralelisht me respektin për veteranët vjen nderimi për ish për ndjekurit politik, i japim fund abuzimit 20-veçar me ish për ndjekurit, do të vazhdojmë konkretisht me zotimet. Në 4 vjet është ndarë vetëm 10% e fondit për ish për ndjekurit nga fondi i deklaruar, jo nga fondi i pretenduar për tyre. Vazhdojmë më tutje, nuk po do të marrë këtu vetëm një pasazh nga vendimi i lidhjes prizenit. Arsimit përhapet në të gjitha anët e vendit. Në përshkollat mësohet gjuha shqipe, të caktohet një pjesë mjaftueshme nga të ardhurat që përdoret për arsim. Dhe sepse të gjitha rreziqet largohen ose zhduken dhe ardhmja sigurohet vetëm atëherë kur zbatohen këto vendime. Dhe jemi sot në kushtet kur kemi një shifër jo alarmante, po buçitëse për nga alarmi të Bankës Botërore që rezulton se 57% e 15-vjeçarëve janë analfabet funksional. Do flasim më tutje. Angazhimi ynë, burimet financiare nuk do të jenë më pak se 5% e prodhimit brendshëm bruto. Shkojmë më tutje, tek arsimi profesional i rindërtuar, ne kemi një program qartësisht të ndryshëm nga programi apo nga jo programi palës tjetër, dhe riorientimi tërësor i arsimit profesional dhe kthimi i shtetit në financuesin dhe mbështetjen kryesore të arsimit profesional është angazhimi ynë. Heci më parë, mos ndalemi gjatë te kërkimi shkencor, shkojmë pak më tutje, tek Shqipëria digjitale, sepse këtu përsëri ne kemi një qasje tjetër për të shtuar dhe promovuar shërbimet digjitale, shërbimet elektronike për qytetarët dhe biznesin dhe konsolidim të gjithë strukturës digjitale në sipërfaqen e Republikës së Shqipërisë. Do flasim më tutje. Hecim, këtu kemi një pjesë të rëndësishme për kulturën, duke i referuar përsëri Sami Frashërit, nëse do të korrësh për një vit mbi Misër dhe Grur, nëse do të korrësh për 100 vjet mbi arsim dhe kulturë. Përsëri jemi tek jeni në gjysmë akoma, po vazhdojmë kështu. Jo, vazhdojmë me më shpejtësi, kulturë, mjedis, sport e kalojmë, qëndrojmë më gjatë në ndoshta gjatë
emisionit, por duhet të them vetëm kaq që rimëkëmbja e sportit dhe sportin në komunitet janë dy pika shumë të rëndësishme. Vim dhe pjesa e rivendosjes së demokracisë. Këtu mirëqeverisja në raport me ligjin dhe sistemin e drejtësisë është parimi bazë, angazhimi ynë është sundimi i ligjit, zbatimi i tij në mënyrë të barabartë për gjithë dhe sistem drejtësie i pavarur, efikas, i përgjegjshëm dhe transparent. Shkojmë më tutje tek financimi i sistemit drejtësisë, tek integriteti i pushtetit gjyqësor, vazhdojmë tek reforma e prokurorisë, tek ndjekja penale dhe ngritja e akuzës në Shqipëri si pjesë e një sistemi të pavarur dhe efikas në përputhje me standardet europiane, tek drejtësia në shërbim biznesit, kjo është një pikë shumë e rëndësishme, tek standardet profesionale lira. Shkojmë më tutje, këtu jemi tek pjesa e sigurisë dhe këtu do t'i referohem Samiut përsëri, i gjori shqiptar. Është shtrënguar ditë natë të rri me armë dorë që të ruaj gjën dhe shpirtin e tia, se në të shumë të në herës, qeveritari bashkohet me hajdutën për të rrjepur njerëzit e ndershëm, dhe sot ka një shtim eksponencial të çifteve nëpër Shqipëri, ku njerëzit blejnë çifte për të ruajtur shtëpinë, për të ruajtur gjën e tyre, siç thot Samiu. Tek rendi dhe siguria, angazhimi ynë, zbrapsja e krimit dhe rivënia e policisë shtetit në krye detyrës në 300 ditë të para qeverisjes, duke bërë realitet një moto që kemi, një polici, një shtet. Dhe një, apo një shtet, një polici. Në 2005-ën u regjistruan 8250 krime, kur Saliu me duart e pastra mori pushtetin. Në 2012-ën 20688 krime. Është një shifër që flet vetë për pastërtinë e duarve sot. Hecim më tutje, nuk do të ndalim të gjitha, tek shoqëria civile si bashkëngjitëse e demokracisë, tek media e lirë si detyrim ndaj publikut. Vazhdojmë, shkojmë më tutje, tek ribashkimi me Europën, ne e konsiderojmë ribashkim me Europën, rikthimin familje europiane të cilës i përkasim, dhe këtu kemi një sër angazhimesh, por unë do të ndalem tek dy prej tyre, përveç marrë statusit të vëndit kandidat dhe fillimit bisedimeve, do të ndalem tek shërbimi publik europian, pra tek transparenca në administratën publike brenda vitit parë të mandatit qeverisës, që do të diskutojmë se çfarë është, dhe më tutje do të ndalem tek Shqipëria Europiane në rajon dhe në botë, ku ne duam të angazhohemi për një Shqipëri Europiane si model frymëzimi në rajon, si faktor paqe dhe stabiliteti demokratik, përfaqësim dinjitos dhe njësimi fjalëve me veprat, që reflektojnë vlerat dhe parimet e promovuara nga partnerët tanë strategjik. Dhe sigurisht, tek kjo ne shohim një domosdoshmëri, këtu do ta mbyll, partneritetin strategjik me Kosovën. Dhe në këtë çështje do doja të kishim një spacion kur të jetë koha për ta diskutuar se çfarë nuk kuptojmë ne me këtë partneritet strategjik. A keni kohë ju se ne kemi kohë? Dhe patjetër deri kur doni ju. Dhe në fund fare është shërbimi diplomatik dhe qasja ndaj për kushtimin e shqiptarëve që punojnë dhe jetojnë jashtë Adheut. Dhe do ta mbyll me këta shqiptarë që studiojnë dhe punojnë jashtë Adheut, duke ju dedikuar mallin Adheut Faik Konicës, që është këtu në këtë program, duhet të jesh jashtë Shqipërisë dhe të jesh larg për të kuptuar se çfarë është bukuria e ëmbël ka për veshët kjo fjalë, Shqipëri. Ajo më e zbrazura letër, ajo fjala më e vogël na sjell kur vjen nga Shqipëria një gaz të parëfyshëm, se na sjell një cop të Adheut. Faleminderit Zoti Rama. Nuk e di nëse do nisim po, Zoti Nazarko. Menjëherë para se të nisim, pika e parë në mos gaboj, ka qenë ideja e rendit publik, por një pyetje Nazarko. Mund të bëjmë një përthyer prezantimin. Para përqeja që gjithë të rrëfim ju ta kshitëm pa e lexuar, por se u zgjat, por nëse mund ta thoni me dy fjali cila është fabula juaj për qeverisur Shqipërinë. Domethënë, gjithë atë përshkrim të gjatë, dhe më thënë, të modelit tuaj e qeverisës, nëse mund të thonë me dy fjalë, cilët janë themelet mbi të cilat do të ndërtohet modeli juaj i ri qeverisës apo modeli i rilindjes? Unë do kishe pare përqyre që ju të kishe lexuar për para, dhe mos isha unë i detyruar të ju lexoja, por duke u nisur nga... Kam djegur konventën, ishte tuaj se... Pasi kësoj që nuk duhet të ndërpresim një tjetin, ma hamëndja, për letësi komunikimi me teleshikusit dhe për faktin se sot kemi një privilegj që nuk e kemi asnjëherë, të drejtën. Është një privilegj i jashtëzakonshëm që të jemi në një studio të flasim për programe, jo kush i tha çai tha, kur do i thot, pse do ja thot, pse ja tha, si do ja thot. Edhe ato bukra janë. Kështu që sot të fokusohen te programi, unë bëra prezantimin e përgjithshëm. Këtu jemi për të folur pastaj për sintezën dhe për çfarë doni,
dhe bëra jo në respektin tuaj që jeni këtu, sepse ju keni mundësi ta lëqisni programin dhe më mbrapa, por në respektin e të gjitha tyre që na ndjekin, cilët nuk e kanë dhe fort mundur që të lexojnë programin, se janë mes 1001 hallave dhe problemeve në të katër anët e Shqipërisë. Ndaj tjetë në njërë sa më të koncentruar dhe prezentimit. Dy fjali, do doja që të, me dy fjali, do më të që mund të ishin spoti juaj për mbledhës publicitar për këtë fushat. Me dy fjali, modeli juaj që verisë... Me që ju insistoni, kjo është jashtë skemës, po s'ka problem. Me që ju insistoni, unë po ju them, zgjedhja 23 qershorit është një zgjedhje jo mes dikujt dhe dikujt tjetër. As mes dy palve. Po është një zgjedhje mes dy rrugve. Një rrugë që është rënim, një rrugë që është rilindje. Një rrugë që është rritje më të eshme të papunësisë, një rrugë që është punësim real. Një rrugë që është asfiksimi plot i biznesit vogël dhe shkatrimi sipërmarrjes, dhe një rrugë që është mbështetje për biznesin vogël dhe liri konkurrence për sipërmarrjen. Një rrugë që është taksim i sheshtë që i mbyt të gjithë shtresën e mesme dhe më të vegjlit, dhe një rrugë që është taksimi i ndershëm ku kush fiton më pak, paguar më pak, kush fiton më shumë, paguar më shumë. Një rrugë që është fshati i braktisur në fatin e vet, që konsiderohen të gjithë punësuar dhe që sot paguajnë për prodhimin më shumë se sa që mund ta shesin, dhe një rrugë që është zhvillim rural modern, ku ulim kostot e prodhimit, rrisim prodhimin dhe cilësinë e tij, garantojmë ushqimin për këtë popull që sot në shekullin e 21 vuan për ujë dhe vuan për bukë. Një rrugë që është Shqipëria mes plerave, që importon plera dhe nga jashtë, dhe një rrugë që është për 100 ditë ndalojmë importin e plerave dhe pastrojmë Shqipërinë nga plerat brenda vitit parë të mandatit tonë, duke filluar të garantojmë përpunimin e mbeturinave si çdo vend evropian, për mos i djegur siç digjen këtu që kthehen në re helmi me çdo qytet. Një rrugë që është shërbimet sipas xhepit, që mos hapësh dot një derë pa futur dorën në xhep, dhe një rrugë që është shërbimet sipas nevojës, dhe këtu fokusohemi fort tek shërbimi shëndetësor. Nga i shërbim shëndetësor i falimentuar, skandalos, i korruptuar, që bazohet në parimin kush s'ka lekë s'duhet smuret, në një shërbim shëndetësor universal, ku kujdesi shëndetësor ofrohet falas për gjithë. Që se doni, mund të thëmë dhe tjera, po kjo është esenë. Ja, se u bënë shumë. Fjali, thëmë në torë, dhjetë. Gjatë a fjali, zëdhe Rama, dhjetë. Nëse mos e këtë një qili. Unë ju them dhe dy fjali, po ju dy fjali nuk pranoni. Unë thash, dhe dy fjali. Unë thash vetëm një fjali, rënim ose rëlim. Gjatë a fjali, dhjetë. Qili. Në krasim e programin e vitit 2009, që mund të thuet ishte i tipit për tej të majtës dhe të djathtës. Ky është një program që mund të etiketoni ose të emërtoni qartësisht një program i majtë? Jo. Çfarë programi është? Ky është një program. Ku e kualifikoni? Ky është një program pragmatik i një qendre të majtë të shekullit 21. Tela. Pra, ky është një program që unë konsideroj me krenari një dokument të frymzuar nga burimi i kthjellit i laburistëve të rinj. Unë kam lexuar programin sepse është edhe online, edhe fal prezantimit tuaj, por edhe po ta lexosh programin në çdo faqe. Është një program i bollshëm dhe të duket shumë interesant, shumë impresionues. Pyetjet që lindin mbas këtij programi kanë bërë me faktin, me përshtypjen që të lënë që mbas çdo faqe që shfleton programin, për sa i përket pjesës ekonomike, të duket sikur mbas çdo faqe na duhet nga një pusë nafte për të nxjerrë paratë edhe për të mbursuar këtë program. Dhe besoj se më interesante për gjithë do ishte debati i cili ka të bëjë me xhepin e elektoratit, sa pjesa tjetër pastaj për drejtësinë, që mund të jetë një gjë më e gjerë, por që mund të kërkojmë më tepër debat. Për sa i përket pjesës së taksave, në çdo faqe ku lexohet për to, vetëm flitet që do të japim, do të ofrojmë, pranë kuptimin që do ulim, dhe në asnjë moment, në asnjë pikë të tij nuk ka për treguar se ku do marrim para për të rimbursuar këto ulje. Prandaj kemi marrë këtu. Okej. Prandaj kemi marrë këtu të diskutojmë të gjitha këto dhe përgjigjemi një për një për të gjitha këto. Të jeni i sigurt që nuk është se në çdo faqe, për çdo faqe nga ato duhet një pusë nafte, por realisht Shqipëria ka aq pusë nafte sa mund të shkruash më shumë se kaq faqe. Nëse pusët e naftës do të administroheshin ashtu siç duhet. 455 milion euro zhduken vetëm nga keq administrimi i naftës. E kisha fjalën nga keq administrimi i naftës. Nga vetë naftës pra, të Emirateve Arabe, jo këto pusët pra, të naftës janë fare për vitesh. Jo, fare, nuk ka lidhje fare me Emiratet Arabe dhe me buxhetet e Emirateve programi jon. Programi jon është një program i shkruar me
vëmendjen më të madhe për të mos qenë një pamflet elektoral dhe ky program nuk do harrohet 23 qershor, por mbas 23 qershorit ky program, i cili është në shumë më tepër faqe sektoriale, do të vendoset në tavolinën e Këshillit Ministrave dhe do fillojë të zbatohet pik për pik. Është një program i ndërtuar për të qeverisur, nuk është një program i ndërtuar për të fituar zgjedhjet, po për të qeverisur, për të bërë me fitoren atë për cilën njerëzit do të na votojnë. Por që të qeverisësh duhet fitosh zgjedhjet. Ndoshta edhe një term zoti Fevziu për një marrëveshje fjalë. Do donit që ose të paktën nga pikpamja ime t'ju kualifikonim si një lider që pretendoni pushtetin që do t'i rris taksat, do t'i lërë njësoj apo do t'i ul? Do t'ulim taksat për 95% shqiptarëve. Besoj që është ulja më e madhe dhe më historike në gjithë këtë tranzicion të sërzgjatur. Kush do paguaj? Kush do paguaj? Do paguajnë të gjithë. Sot nuk paguajnë të gjithë. Sot paguajnë të gjithë taksat që kanë për pjesë. Jo. Dekord? Jo. Po të gjithë e paguajnë të vëshën, kanë për shtypjen. Apo jo? Të gjithë njerëzit që shkojnë në dyqan për blerë diçka paguajnë TVSH. Po, njerëzit që shkojnë në dyqan për blerë diçka po. Patjetër. E paguajmë gjithë këtë taksë. Kurse ata që nuk shkojnë në dyqan, por që i porosisin ushqimet që vinë në shtëpi, nuk paguajnë gjithë. Nëse 5% e popullsisë nuk paguan dhe 95% paguan, dhe kjo 5% që i ka paratë e fshehura dhe ju do t'i nxjerrni. Jo, nuk mos bëjmë fare kategorizime të tilla. Ai 5% është historinë vetë. Se ai 5% ne nuk kemi absolutisht kundër ai 5%. E para, e dyta, ai 5% është shumë i palumtur, po do flasim për atë 5%, sepse edhe brenda ai 5% ka një 95% që vuan mungesën e konkurrencës, vuan monopolet, vuan koncentrimin e pushtetit ekonomik në një dorë me pushtetin politik, vuan gjobat, presionet dhe pasigurinë që i vjen edhe nga krimi, jo vetëm nga politika, kështu që të jemi më të qartë kur çfarë kuptojmë ne me atë 5% dhe mbi të gjitha unë jam shumë dakord, mu duhet kohë e gjatë për të folur për drejtësinë, unë jam i bindur që drejtësia sjell rritje të mirëqenies ekonomike. Shkullaku. Edhe unë e kam lexuar programin. Ajo që mund të them me siguri është që këtë radhë programi është i shkruar plotësisht nga vetë zoti Rama ose i ka dhënë frymën e përgjithshme, sepse edhe nga ajo që ndoqëm me recitimet edhe me figurat, për mua është në libër këndimi, me figura dhe me vjersha, ku vëre dy gjëra, spari që ka një mohim, pra ka një politik të mohimi total të gjithë shkaj që është bërë, dhe së dyti, në çdo pjesë të programit ka slogane, ka premtime, por mungojnë dy pyetje themelore, sa dhe si. Që do thotë? Pra, sa do ulen taksat konkretisht, si do mbushet një grop që del nga gjithë kalkulimet rreth 2 miliardë ca dollar në vit nga buxheti i shtetit që krijohet nga shkurtimet në taksa që krijohet nga shëndetësia, falas dhe nga shumë elementë tjerë që janë më poshtë, ndoshta do analizojmë, por thash, kjo është si të thuash përshtypja ime e përgjithshme për programin, ndërsa sa i takon pastaj hyrjes konkretisht, unë do preferoja mos hyja sepse zoti Rama, këto që shkruan me letra, ne dim që ka dhënë prova që nuk i zbaton asnjëherë. Këto janë premtime që zoti Rama i shkruan. Ka premtuar kur u bë kryetar bashkie që do bënte Tiranë me plan urbanistik. Nuk e bëri. Premtoi kur ishte kandidat me zotin Nano në Partinë Socialiste që do legalizonte fraksionet. Ka 8 vjet që drejton Partinë Socialiste, nuk i ka legalizuar ato fraksione. Ka premtuar me statutin e partisë që kush humbet zgjedhjet do të largohet, por gjeti maqën dhe mbeti prap. Kështu që këto që shkruan te pyetjet, sa dhe si, se pasaj ka sa dhe si do të thonë ekspertët se për të punë kanë ardhur, po normal, kjo ishte normal. Se kanë kjo ti skupton, di edhe. Por gjëja që unë fola me ju, po të flasë edhe me ti, se kanë problem. Gjëja që unë do flasë me si në konvent atë, nuk ka problem. Gjëja që unë do kërkoja është shumë e thjeshtë. Nëse mendoni që meritoni respekt, duhet t'tregoni respekt. Unë nuk dola për të recituar aty, unë dola për të paraqitur programin. Thash për programin. Dhe nuk bëra recitime, po bëra paraqitjen e programit. E para. Nuk thash dyta, për ju, nuk më dëgjua, thash programin, brenda ka vjeshur. Që i lodhur nuk është vetëm Saliu, po jeni gjithë lodhur, kjo duket. Por ajo që unë dëshiroj të them është që mos ta ndërpresim njëri tjetrin, juve i tha tuaj, tani do them unë të mijat. Se ka një shprehje që thotë kur tjetri t'i ofron uthull për verë,
mos prit të t'japi verë mbrapsh. Po, pra, mos... Tani, jo po të shpjegoj. Po mos më të prit, pra. Po, jo personalisht, unë s'fola personalisht. Edhe njërë tjetër, ju e folet vetëm personalisht, po kjo nuk ka pikë rëndësie. Unë nuk po merem me ju personalisht, unë po merem me ato që thatë. Dhe po ju them që jeni shumë i lodhur, sepse unë prezentova programin, programin nuk e kam shkruar unë. Po që program? Program që? Mëse këtë mërë. Sigurisht që jam i bindur që ju për arsyet të kulturës së gazdaris që keni nuk dini fare se si shkruan programet e partive dhe nëse ju pyes nuk keni lexuar asnjë program partije në partit që ne referohemi duke marrë shëmbujtan, ky është një program model i bazuar në modelin se si shkruen programet e partive në prag të ballafaqimeve. Qose juve s'ju duket program, ju duket poezi, kjo prap mua më jep një kënaqësi shumë veçantë se spaku ju jap mundësinë që të shijoni poezinë se programin nuk mund ta shijoni dot. Ajo që un po ju them është marr racionale nga ajo që thatë ju, nuk po i hyj atyre argumentave të lodhura me shekuj që jo tha do bëj kështu po s'bëri ashtu, bëri ashtu. Un Tiranën e bëra ashtu siç premtova dhe Tirana është krenaria ime. Dakor? Dhe sado që propaganda agresive e Baltës, ku edhe ju jeni kontributor, të vazhdoj, të hedhë, çfarë të doj mbi Tiranën, historia është aty dhe historia do të flasë. Po, mund të flasën për Tiranën, po doni më të tje. Mos më ndërprit, mos më ndërprit. Dhe të qëndrojmë tani tek pjesa për cilën kemi ardhur, tek saja dhe tek sija. Këtu jemi te programi. Këto pyetje bëjni të gjitha, ju respektoj. Po pa pati mundësi, unë s'ka marrë të bëj debat me asnjërin nga ju, unë ka marrë të përgjigjem për çdo pyetje që ju keni dhe bashkë me njerëz tjerë që minimalisht duhet i respektoni, ju personalisht, sepse programi është shkruar, po ju them unë juve, nga mira duar. Ju e këtë mund ta merrni me të qeshurën e zakonshme të cinikut që nuk pranon asgjë, por ama e vërteta është kjo. Rruga e programit ka filluar në 5 nëndor të vitit 2011 nga Kongresi, ku kemi paraqitur një draft që është shkruar nga një grup i ngushtë njerëzish. Ai draft ka kaluar në dhjetra e dhjetra e qindra stacione diskutimesh, nga këto town hallet që dolën tani këto 3 muajt e fundit, ne kemi bërë pa fund me në tryeza dhe të, përveç jush, tre tjerët... Të rëmbullakta si doktorit të vetëm tani bërë. Tre tjerët kanë qënë pranishëm në disa nga këto tryezat tona. Jemi konsultuar me ekspertë vëndas, jemi konsultuar me ekspert huaj, jemi konsultuar edhe me kryeministra të suksesshëm në kohën e tyre për këtë program. Unë jam shumë krenar për këtë program. Ky është një program realist, ky nuk është një pamflet elektoral, po e përsëris prap. Dhe mund t'ju siguroj që me që ju përmendni një shifër, nuk e di nga e nxorë 2 miliard, po ju them që ato 2 miliardët që ju mendoni se nuk gjenden, ato 2 miliard janë mes nesh. Janë mes nesh këtu në Shqipërinë tonë. Janë ato 1.3 miliardët që kanë fluturuar për 7 vjetë si pas një agjencie specializuar amerikane, falë krimit të organizuar, korrupsionit dhe evazionit të gjitha bashkë lidhura me qeveri, janë ato 455 milionët që u thash vetëm nga nafta higin dhe zhduken, janë plot e plot tjera që po të shikojmë qarë shargjuar për rrugët dhe po të shikojmë rrugët kuptohet që nuk janë, janë të tjera e tjera që ju jepen njerëzve gjoja për ndihmë ekonomike dhe kuptohet që nuk janë, dhe kështu me radhë. Kështu që t'jeni sigurt që çfarë themi ne nuk ka asgjë fantastike ose të pararealizueshme. Megjithatë, prandaj kemi ardhur, ka edhe njerëz tjerë këtu, shumë më kompetent se unë në çështje specifike, ja ku jemi vetëm se ka i problem. Që të flasim për programin duhet kompetencë. Cinizmi nuk është argument dhe aq më pak është argument pastaj mlefi i palës përballë. Që ose flasim për programin, flasim me argumenta, s'kemi ardhur këtu të bëjmë debate mbi opinione, kemi ardhur të bëjmë një debat mbi një program konkret. Atëherë, po. Atëherë flasim për taksat. Jo, ka mundësi të vazhdojmë me skemën, me rendin atëherë. Kjo është debat, filloni me rendin. Unë e bëj. Zoti ka problem fare. Nuk e dim skemën. Jo. Skema është me secilin të paraqitet. Ka një paraqitet një pikë e programit, janë 4 pika kryesore. Do paraqitet programin atë gjithë se ju fashim fillim edhe. Po sigurisht ishit këtu. Jo, nuk e dim skemën që nis nga Rendi. Po, jo s'ka rëndsi, Rendi zgjodhën të parë, ka të dëgjuar zgjidhja jonë s'ka rëndsi. Po. Zbonë sigurisht. Jo, një sekondë, se zoti Rama tha ju jeni lodhur tani. Nëse Nazarko, po nervoz juve tani. Unë nervoz. Zoti Nazarko, nëse mund gjëra që thuhen këtu, edhe vëmendjen tuaj, do doja që t'ju rëmbeja pak kohë aq sa për të shpjeguar konkretisht angazhimet tona.
në kapitullin për rimëkëmbjen e demokracisë. Duke konsideruar se sot treguesit, dhe pasaj do i referohem tabeles, treguesit e rënimit shtetit ligjor, janë të atila që ne mirë qeverisjen dhe rimëkëmbjen e demokracisë, institucioneve të pavarura kushtetuese, jo s'ka problem, mbaj stry lapsin divizi, janë element kyç për themelimin e demokracisë që ne kërkojmë. Grafiku që keni në tabelë tregon se si dhe shifrat flasin vetë, në 2005 kemi 8250 krime, ndërkohë në vitin 2013 kemi 20688 krime. Ka një rritje progresive nga vitin vit, vetëm nga vitin 2011 në vitin 2012 janë rreth 3000 krime. Ndërkohë që grafiku tjetër ju tregon se si janë dyfishuar vjedhjet e banesave, grabitjet e kompanive private, krimet kundër pronës dhe vjedhjet me armë, janë tre fishuar, vjedhjet me dhunë dhe vjedhjet e makinave, dhe shifra më alarmante janë katër fishuar, plagosjet dhe vjedhjet e gjitha llojeve të tjera. Pra, të dy grafiqet, edhe grafiku që tregon rritjen progresive të shifrave të krimit, dhe ky grafik që tregon dy fishimin, tre fishimin apo katër fishimin. Dy katër fishimin janë dhe vrasjet. Dhe vrasjet. Po, është dhe vrasjet, po mbase në pasqyrimin grafik këtu nuk është shkruar. Të gjitha të dy këto grafike, pra edhe ai që tregon rritjen progresive të shifrave të kriminalitetit në këto 8 vjet. Dhe kjo tabelë që tregon dy fishimin, tre fishimin apo katër fishimin e shifrave të krimit, nga njëra anë tregojnë kërcënimin, rritjen progresive të kërcënimit të krimit ndaj jetës dhe pronës qytetarëve. Po nga ana tjetër tregon se si në mënyrë progresive shteti ka humbur luftën me krimin dhe nga ana tjetër tregon se si në këto 8 vite qytetarët janë shumë herë më shumë të kërcënuar në jetën dhe pronën e tyre, dhe ndërkohë shumë herë më shumë të braktisur nga qeveria, nga pushteti dhe nga kupola e policisë, e cila sot është në ortakëri dhe kooperativizëm me pushtetin e krimit. Nuk janë vetëm qytetarët braktisur nga qeveria, janë dhe vetë oficerët e ndershëm të policisë shtetit, të braktisur nga qeveria dhe nga kupola drejtuese e policisë shtetit, e cila më së shpejti bën ortakëri me botën e krimit, duke lënë oficerët e ndeshën policisë të përballë në rrugë, jo vetëm me krimin dhe botën e krimit, por njëkohësisht dhe me tradhtin e shefave të tyre. Pas 23 qershorit, ne angazhohemi që brenda 300 ditëve të para të qeverisjes, të rikthejmë policinë e shtetit në detyrë, duke garantuar maksimalisht jetën dhe pronën e qytetarëve, duke nisur nga themelet e funksionimit të policisë shtetit, që janë ligjshmëria, demokratizimi i strukturës policisë, transparenca, depolitizimi dhe dekriminalizimi i policisë shtetit, përgjegjshmëria, llogaridhënia para qytetarëve dhe pjesëmarrja e komunitetit në policim. Riorganizojmë policinë e shtetit sipas parimit një shtet, një polici, duke përcaktuar një zinxhir përgjegjësisht unik dhe me indikator të performancës të matshëm brenda strukturës, por edhe nga publiku në mënyrë periodike. Themelojmë byron kombëtar të hetimit si një trup që do të përqendrojë funksionet themelore të policisë së shtetit, nga hetimi deri te parandalimi i krimit, theksoj funksionet themelore të policisë së shtetit, duke përqendruar në mënyrë të tillë kompetencat e policisë së shtetit, por dhe duke garantuar efektivitetin e performancës dhe përmbushjes detyrave të strukturave të policisë së shtetit. Shërbimin e kontrollit brendshëm e kthejmë nga një kamzhik politik që është sot në duart e pushtetit dhe që shërben për detyruar policët edhe të zhvishen dhe dalin mitingjet politike, do ta kthejmë në instrumenti që do të garantojë ligjshmërinë e funksionimit të policisë së shtetit dhe të punonjësve të policisë së shtetit në çdo hap të detyrës së tyre. Do të bëjmë një reformë tërësore, ligjore, të akteve nën ligjore, do të rishikojmë të gjitha strategjitë sektoriale dhe ndërsektoriale, do të rishikojmë të gjithë kuadrin institucional, jo vetëm policisë së shtetit, po edhe të agjencive të tjera ligjzbatuese që merren me sigurinë publike në vend, dhe nga ana tjetër do të shohim bashkëpunimin ndër policor dhe ndër institucional për të garantuar efektivitet maksimal dhe për të garantuar siguri maksimale të jetës dhe pronës së qytetarëve. Do të rikthejmë dinjitetin e punonjësit të policisë së shtetit. Në radhë parë duhet garantuar që tradhti nga kupola drejtuese e policisë së shtetit për oficerët e ndershëm të policisë së shtetit nuk do të ketë më. Duke mbrojtur me ligj dhe madje duke garantuar imunitet për punonjësit e ndershëm të policisë së shtetit. Imunitet nga krimi, imunitet nga korrupsioni,
imunitet nga konjunktura, imunitet edhe nga pushteti politik cili do qoftë ky, sepse ne besojmë që policia e shtetit duhet jetë e pavarur dhe duhet i bindet vetëm ligjit dhe duhet garantojë vetëm një gjë, sigurinë e jetës dhe pronës qytetarëve. Nga ana tjetër, do të zbrazim zyrat e policisë shtetit nga militantët. Do i lëmë militantët partiak që sot kanë mbushur zyrat e Ministrisë së Brendshme, zyrat e çdo komisariati deri në cepin më të largët të Republikës së Shqipërisë. Këta militantë do i lëmë të bëjnë karrierat e tyre, po jo në policinë e shtetit. Karrierat e tyre t'i bëjnë partin ku takojnë. Ne do garantojmë që profesionistët mbi bazë meritës, mbi bazë përkushtimit, devotshmërisë dhe përmbushjes detyrës të kenë të sigurt një sistem karriere që bazohet mbi merit dhe mbi indikatorët përmbushjes detyrës përballë qytetarëve. Do të konsolidojmë sistemin e gradave dhe të karrierës mbi bazën e profesionalizmit. Dhe gjithashtu do të përcaktojmë, dhe kjo është shumë e rëndësishme, një sistem pagash që nga njëra anë shpërblej punën dhe sakrificën e oficerëve të ndershëm të policisë shtetit. Dhe nga ana tjetër të ndërpres ose të pres rrugën korrupsionit apo dorës që çon në ngacje oficerët e policisë të korruptohen dhe në rrugë. Duke garantuar që, më fal zoti Feziu, duke garantuar që inspektori policisë, që është posti më i ulët, paguhet shumë më shumë se sa sot, dhe gjithashtu drejtori i përgjithshëm i policisë, ne e kemi një skem, po doni ja u bëj publike, e kemi bërë publike tashmë, e di që ka pasur debate, po jam i gatshëm t'ja u shpjegoj, dhe duke garantuar që drejtori i përgjithshëm i policisë paguhet shumë më shumë se sa sot, dhe gjithashtu të përmbysim sistemin e taksimit sotëm dhe me taksën e ndershme të garantojmë që inspektori i policisë paguaj shumë më pak taksa se sa vetë drejtori i përgjithshëm i policisë apo dhe vetë ministri, dhe në fund të 12 muajve të përfitoj një pagë shtesë. Dhe gjithashtu, do përmbysim sistemin e mëshirës që ka instaluar sot qeveria. Sistemi i mëshirës është ky i qokave sa herë humbjetën një oficer policie, apo i vizitave në familje, apo i shpërblimeve pasi humbin jetën. Ne do të garantojmë siguracion për jetën për çdo punonjës policie gjatë ushtrimit detyrës. Kjo e konceptuar jo si shpërblim, po kjo e konceptuar si garanci solidare e shoqërisë dhe institucioneve që duhet garantojnë sigurinë e jetës dhe të pronës qytetarëve. Dhe për oficerët e rënë në krye të detyrës, ne do të garantojmë që strehim për familjet e tyre, punësim për gratë e punonjësve të policisë të rënë në krye të detyrës dhe arsimimin e fëmijëve të policëve të rënë në krye të detyrës të jetë i garantuar nga shteti, jo në shenjë mëshire, por në shenjë solidariteti dhe mbështetje reciproke me gjithë ata që kanë humbur jetën për balen e tyre me krim. Ne gjithashtu do të shmontojmë sistemin e pandëshkueshmërisë, sistemin e atyre pak njerëzve që sot janë të paprekshëm ose konsiderohen të paprekshëm, për shkak të lidhjeve me politikën, për shkak të imunitetit financiar apo imunitetit konjunktural. Ne nuk do të njohim imunitet të çfarëdo lloji tjetër përveç imunitetit që garanton vetëm kuadri ligjor në Republikën e Shqipërisë. Dhe ne do të garantojmë çmontimin e murit të korrupsionit, duke filluar nga vetë policia e shtetit, nga çdo zyrë e shtetit, nga pushteti vendor, nga sistemi i drejtësisë, në spitale, në sistemin arsimor, në çdo zyrë ku sot shqiptarëve ju kërkohet të paguajnë lek, të paguajnë rishvet për të marrë shërbimet që ju takojnë të marrin në fakt. Gjithashtu do të çmontojmë sistemin e korrupsionit elitar, korrupsionit me xhaketë dhe kollare, siç do hapim hetime të menjëhershme, duke i dhënë rrugë drejtësisë të bëj drejtësi. Për gjitha ato që kemi denoncuar në këto 8 vjet, dhe për gjitha aferat e qeverisë që kemi denoncuar në 8 vjet, dhe për gjitha rastet që ne kemi denoncuar, siç janë 21 janari, Gërdeci, rruga Durrës Kukës, tendrat publik ku ne kemi dyshime të forta që është abuzuar me paratë shqiptarëve dhe çdo pasuri tjetër që ne dyshojmë ka përfunduar në xhepat e gabuar, në xhepat e kujdo qoftë ky, por ne duhet domosdoshmërisht t'hapim hetime dhe këtë do e bëjmë. Mund të kthehemi te pyetja përgjigje tani sepse po patjetër e fundit, siç do të garantojmë një reformë të thellë të sistemit drejtësisë. Duhet garantuar që sistemi drejtësisë të jetë i pastër dhe larg praktikave korruptive, transparent, i aksesueshëm nga qytetarët, eficient dhe efektiv dhe mbi të gjitha drejtësi në kohë dhe drejtësi pa pasur parasysh të fortin apo atë që ka lek, po drejtësi sipas ligjit dhe sipas parimeve kryesore të shtetit ligjor. Po. Për këtë prezantimin im faleminderit. Ne mund të mos ndërprisim, po të mos ndërprisim do ngjante si përsëritje e konventit. Pyetje direkt, mentor, çfarë pyetje? Falë, nuk kuptoj këtë. Jo. Po pra, o zotë Rama, mos të rrinë. Nazar, po pyetje direkt që filloj. Nazar, po të lutem, nuk kuptoj një gjë, më fal. Ne kemi ardhur të ftuar. Po pra,
që ta sqarojmë që fillim, po, kemi ardhur të ftuar. Po. Nuk kemi ardhur vetë dhe nuk jemi këtu si ata që ndërtojnë paleje. Kemi ardhur të ftuar dhe kemi marrë një ftesë për një paraqitje të programit. Pra, do s'do, me që ke parë konventën, do shikosh prapë konventën. Dhe kemi marrë një ftesë për të paraqitur programin, flisë me fevziun, pra, për të paraqit programin, duke thënë, do të paraqitet 4 pjesë, do bëhet një pretendim i përgjithshëm, mbas çdo pjesë ka diskutim. Tani çfarë diskutojmë? S'keni ardhur për komentar. Ai ishte çfarë? Një minutë, jo, prit, prit. Vazhdojmë. Ai ishte tani vazhdojmë me pyetjet. Fal, fal, Nazar, ose kemë mua, s'ke pse kërkon llogaritë të drama. A vepruam kështu dhe djemë zotin Meta? Dakor, dakor. U prezantua një pikë dhe tani keni 30 minuta pyetje dhe përgjigje dhe qartë. Po ku e keni problemin atë? Ne duam të hym konkretësi, domethënë është më mirë edhe për juve. Ishte një pikë aty. Ishte një pikë aty që lidhej me tradhtin e oficerëve. Unë e quaj problem serioz atë. Në gjykimin tim edhe ai vrasja e atyre 4 policëve në Durrës, apo jo, ishte një rast tipik i tradhtisë operacionit nga drejtuesi i lartë. Keni ju një skem konkrete të kësaj, domthonë nëse mund ta ilustroni domun. Jep një shpjegim konkret. Atëherë, çështja themelore në gjithë të pjesë programit që ka të bëjë me policinë, që ka të bëjë me institucionet, që ka të bëjë me administratën, është çështja e ngrehinës institucionale të shtetit. Sot, ngrehina institucionale e shtetit ka rënë. Dhe policia e shtetit ka rënë. Si ngrehinë institucionale flas, ka plot njerëz të ndershëm dhe të zot aty që bëjnë pjesën e tyre, po ka rënë. Atëherë, ka një shërbim që quhet SHKB, që normalisht është shërbimi i kontrollit brendshëm, dhe që duhet garantoj pikërisht këtë që thoni ju, që të mbroj policinë nga vetvetja, pra nga abuzimi i brendshëm i strukturës në funksion të realizimit misionit dhe të gjithë operacioneve. SHKB-ja nuk e bën këtë. SHKB-ja është kthyer në një lloj shiku i brendshëm për të persekutuar dhe për të bërë luftra brenda llojit sa ke njëri ke tjetër. Ne, kjo është një nga rrisitë e programit, se unë për këtë jam interesuar të flasë. Ne do të ndërtojmë byron kombëtare të hetimi. Që do tjetë, shkurdo? Hetuesin e përgjithshme prapë. Po ti quaj hetuesin e përgjithshme, unë e quaj Federal Bureau of Investigation, si të dushti. Unë nisem nga... Po pse federale? Thash byroja kombëtare e hetimit shkollak. Federal. Qëllimi asaj ka qenë për të koordinuar hetimet nga shteti në shtet. Ishte replika për Henrin. Tash ti, të lutem, do ka të tjera. I referohemi të njëjtës agjenci që është po në Britaninë e Madhe. Po duash të referohemi të njëjtës agjenci që është në Francë. Nuk ka problem. Është e thellë kjo puna programit tonë. Nuk ka vetë do të batuta. Ne, tani, ne do të ndërtojmë. Po mirë, të mbaroj. Jemi mjaftueshmërisht thellë edhe në pozitën tonë si gazetar. Ka shumë të tepër shanse që i cekët jeni ju. A ka mundsi që e keni faqosur bukur, keni gjetur fotot e bukura, citimet e bukura? E gjitha me radhë që ishin shumë të këndshme, po për thellësi dhe cekësi. Po mirë, tani ka mundsi të po është e thellë puna programit tonë. Është shumë e thellë, ne kemi kuptuar shumë thellë. Po shumë mirë pra. Ti je i sigurt që kuptoj shumë thellë? Dhe hetuesia e përgjithshme është hequr nga sistemi jon demokratik si element represioni dhe është një funksion i prokurorisë. Është kundër sistemit dhe Byroja Federale e Hetimeve që u bënim sinonim ka lidhje me koordinimin e hetimit të shtetit. Dhe një herë tjetër mos u kap tek replika ime, po të shpjegoj dhe më lërë të shpjegoj. Më lërë të shpjegoj se çfarë është Byroja Kombëtare e Hetimit. Është e rrezikshme. Është një strukturë e rrezikshme, është jehonës së gjuhës. E kam dëgjuar, e kam lexuar jehonën e kaluarës. Tani, shiko, Fevzi, atëherë duhet të ndaj modalitetin këtu. Nëse këtu, këta e kanë lexuar, më fal. Këta e kanë lexuar. Dhe ne kemi ardhur të flasim me këta, ne po ikim. Këta të vazhdojnë të flasin me njëri tjetrin dhe ne po ikim. Ne kemi ardhur këtu, po ja shpjegoj edhe herë tjetër, për publikun shqiptar. Dhe juve që e keni lexuar, ndihmoni publikun shqiptar. Jo, për këtë keni bërë konvent, keni ardhur me gazetarët. Konventin e bërë publikun shqiptar, ke folur në konvent pa fjalim, ke folur dhe në ato town hall-e. Edhe njëri tjetër, skenuar, tu ke ardhur me gazetarët. Po ndihmo, Fevzi. Është rikthimi e hetuesisë përgjithshme, është një nga reformat e para që është propozuar në Shqipëri, është
shkrirja e hetuesisë përgjithshme. Po hetuesi po bën. Po po, është byroja kombëtare e hetimit, është hetuesia e përgjithshme dhe ky funksion i është dhënë prokurorisë, po. Po mirë, mo vajta po. Nuk është hetuesi e përgjithshme zotë Rama. Jemi jashtë, po më nuk mund të jemi, nuk është mohabet kafeneje. Është policia gjyqësore është mohabet kafeneje me këta. Un po them edhe herë tjetër, mu bë një pyetje nga zoti Nazar, ai po pret përgjigjen time. Ta vazhdo përgjigjen Çili dhe diskuton. Zoti Rama, zoti Rama, pse kafene? Të mbarojmë. Kafene, baro, o zoti Rama, ka gjithë të mbarojmë. Ne erdhëm për respekt, mund të jetë pronar, mund të jetë programi çështë e kafenezish. Respekt, tani mund të vazhdojmë. O zoti Rama, mohabet kafene me këta. Lëmë të mbaroj përgjigjen që ka dhe pastaj bëj një komponent. Unë dita bëj këtë. Zoti Rama, mbaroje tani përgjigjen. O zoti Rama, më mirë. Dakor? Më mirë pa program. Sidoni. Zoti Rama, mbaro përgjigjen deri në replikë. Për ju, është për atë. Unë kam marrë për të prezentuar program. Program. Dhe po ju them, me gazetarët, se programin e ke prezentuar edhe një tjetër më. Ore, tashi, po si është kjo pjesë, nëse kuptoj. Bëhet një pyetje. Unë po unë sa do të përgjigjem ti thua se ku është agjencia kombëtare e mbaroj çfarë? Po mbaroj për çfarë? Mos bëj replika, fare. Mbaroj çfarë? Jo, koha që unë të vazhdoj të flas. Vazhdo thoni. I pa ndërprer nga skuq. Dhe pastaj shohim të presim. Po. Mos ndërpresim. Dakor. Vazhdo. Mos më ndërprisni më. Kaq. Vazhdo thuaj çfarë është. Flisni ju, unë dëgjoj. Po. Jep një opinionin tuaj, ju dëgjoj. Nëse keni ardhur të paraqitni një program tjetër, paraqiteni. Vazhdo thuaj. Ne kemi këtë program. Ju ndihmoni publikun që të lexojë programin tonë, që të kuptojë programin tonë. Po patjetër për këtë. Vazhdo, vazhdo në gjithmonë rolin tuaj. A po ti na caktoni rolin? Na caktoni rolin. Po mos ky është problemi juaj. Enveroxha dhe ju vini rolet tona dhe mos bëni replika kon se iku gjithsesi. Po lëre të lexoj çka ka për të thënë pasaj bëni një koment. Po ju më bombasi ta thot çfarë është bëni çfarë komenti doni, më keni gjithë dispozicion. Lëre ta thot çka për të. Po thuaj çka për të, mos u merr me replika. Për të humbur po sigurohej që zoti Ram mbaroi edhe po krijoni vetëm alergjike të respektuar. O zoti Rama, mos u merr me replika tani, kthehu te pyetja. A është koordinim kjo zgjidhje agjencisë? Tani, po lëre byroja kombëtare e tim. Pastaj bëni çka komenti doni. Byroja kombëtare e tim. Po ju them edhe tjetër. Është një institucion i kërkuar në mënyrë të përsëritur, me këtë emër, me një emër tjetër nuk ka rëndësi, në mënyrë të përsëritur nga gjithë asistenca e spitalizuar ndërkombëtare për Shqipërinë. Është i kërkuar për të bashkuar në një strukturë të vetme një sër shërbimesh që sot janë të ndara, janë të pakoordinuara, janë ekzistojnë. Ne nuk po shpikim një shërbim të ri. Ne themi që në këtë strukturë të organizojmë gjithë ato shërbime që kanë drejtime të ndryshme, por që sot janë pa koordinim, konsumojnë para pa fund, bëjnë pazare pa fund, dhe nuk janë absolutisht në funksion misionit policisë. Pra, se ishte përgjigja për atë që thatë ju, për tradhtinë. Po, pra, kur flasim për tradhtinë, nuk bëjmë gazetë, flasim për fakte dhe për prova. Dhe këto fakte dhe këto prova do të sigurohen në rast se tradhtinë do të ketë, nga kjo strukturë e cila do të garantojë një mirë funksionim të brendshëm dhe do të garantoj koordinimin edhe me pjesët e tjera të organizmit shtetëror që kanë të bëjnë me hetim me prokurorinë, me gjykatën, me tjerë, me tjerë. Pra, është një strukturë që s'ka të bëjë fare me atë që thotë ai, por është një strukturë e kërkuar, po ja them përsëri, nga asistenca specializuar ndërkombëtare dhe për të arritur në këtë konkluzion, ne kemi bërë një sër takimesh, kemi marrë një sër opinionesh, kemi bërë një sër konsultime me ekspertë tanët dhe tuaj. Me kuadro brenda policisë sot, që janë sot brenda policisë, që operojnë sot, që na kanë ndihmuar, kuptohet, në mënyrë jo të hapur publike nëpër tryeza dhe me kuadrot policisë që janë lënë rrugëve dhe me ekspertë ndërkombëtar. Kjo është përgjigja ime. Tani ju vazhdoni pyetjet për këtë. Po, vëmërën të cilat shërbime do përfshihen brenda kësaj byroje? Me që i do të gjitha shërbimet, urdhë po t'i them unë. Jo të gjitha, kush janë po, ja, dy tre profesorët? Po pse e ke kam lexuar programin, prandaj nuk u zgjatë. Që po çfarë ka bën çfarë? Qofse ke lexuar programin, falenderoj. Themelimi i byrosë kombëtare të hetimit ka këto pjesë. Analizën e informacionit kriminal. Që sot bëhet. Jo çfarë shërbimesh do mbledhë, jo çfarë detyrat. Drejtimin e luftës kundër trafikut të qenieve njerëzore. Armëve eksplozive antiterrori, drejtimin e luftës kundër pastrimit parave dhe korrupsionit, njësinë speciale të agjendës në mbulim, policinë shkencore dhe antikrimin kompjuterik, trupat operacionale dhe të drejtimeve dhe ndërhyrjeve, mbrojtjen e dëshmitarëve, analizën e raportimeve ditore, policisë rendi dhe qarkullimin e terren. Të gjitha këto nuk janë funksione të reja, pra nuk kanë një funksion të ri këtu, për hetusit për gjithë. Do mbledhë një. Është mbledhja, do është një reformë strukturore, se këtu ne nuk do shpikim botën. Është një reformë strukturore,
ku këto shërbime do të amalgamohen në një strukturë të vetme, do të garantojmë kështu koordinimin midis këtyre shërbimeve, sepse janë komplet çakorduara dhe do të garantojmë njëkohësisht që gjithë procesi i kalimit informacionit nga poshtë deri në maj të jetë proces transparent, i kontroluar nga mekanizma ndryshëm dhe i pa manipulueshëm si sot. Sot çan ndodh? Gjithë shërbime, nga që janë secila në vete, bëjnë pazaret e tyre dhe bëjnë lojtarët e tyre dhe fshehin informacionin dhe askush nuk i shkon nga mbrapa sepse s'ka lidhje me atë. Pra koordinimi i gjithë shërbime në këtë agjenci është kjo, është risia jonë. Nuk ka lidhje me atë që thotë Çeli, ato si e përgjithshme. Pra mund të përdoret edhe termi task force, pak a shumë si task force. Jo, nuk mund përdoret termi task force, sepse task force një grup shërbimesh në një vend. Jo, nuk përdoret termi task force, sepse task force do të thonë një nga këto. Kurse ne po flasim dhe nga njëra te ato të gjitha bashkë. Po flasim për një organ, për një ngrehin të re institucionale. Dhe kjo është njëra pjesë. Një pyetje që kisha. Në konstatimet tuaja, sa përqind e policisë shtetit bën atë grupin që quhen militant të partive në pushtet? Keni identifikim të një numri? Të bëj një sqarim këtu, falenderoj shumë për pyetjen, se kjo na ndihmon shumë si pyetje, jo vetëm për policinë, por na ndihmon për të gjitha. Është krijuar një ide që sipas nesh gjithë ata që janë sot në punë janë militantë. Kjo s'është vërtet. Madje sipas nesh, sidomos nga konstatimet e dy viteve të fundit, shumë nga ata që janë militantë të Partisë Demokratike, nëse s'kan para për të paguar vendin e punës ose lidhje kushurir lëku ose nga ai krajinarizmi ekstrem, nuk futen dot në punë. Ky është fakt i provuar. Dhe sot është fakt i ditur që marrja në punë e njerëzve në polici bëhet me lek. Dhe sa më i lartë rangu, aq më e lartë shuma e parave, deri aty kuptohet ku kontrollon pastaj kupola. Tashti, këtu nuk ka nevojë ne të bëjmë spekulime sa përqind, aq përqind. Ne do të vendosim standarde, nuk do bëjmë shpike, po thjesht ne do sjellim këtu Europën, nga kaq do bëjmë. Ne nuk kemi në këtë program, ne s'kemi shpik asgjë të re. Ne thjesht kemi akumuluar eksperiencë shqiptare dhe kemi akumuluar këshillim europian. Ne do ndërtojmë Europën këtu. Ky është vizioni ynë. Policinë e shtetit do ta vendosim mbi një kornizë funksionimi me disa standarde dhe kritere që janë të njohura. Do të bëjmë marrjen, rekrutimin në punë me kritere dhe në mënyrë transparente, dhe për këtë mund të flasim më pas për administratën. Do të bëjmë shpërblimin e tyre ashtu siç është këshilluar, ajo skema që tregoi sa e mirë, e rrogave nuk është e jona, që të jemi shumë të qartë. Është një skemë e propozuar nga ekspertizë ndërkombëtare për cilën ka paguar shteti shqiptar, këta kanë marrë e kanë lënë sirtar. Ne do ta zbatojmë atë. Kaq, ajo s'është jona. Pra, është programi është një sintezë eksperiencash, nuk është para të tjera që evro, po për ato do të diskutojmë për taksat, por shkapin në shumë. Flasim patjetër. Zoti Rama, mund duket shumë pozitive krijimi ajo që keni thënë ju, një polici e vetme dhe jam shumë dakord. Por ky zelli për centralizim shkon më tej. Cila është arsyeja ose logjika demokratike që këto institucione të jenë pak të shpërndara, në të kundër që ju doni të përqendroni? Po, pra po. Ka një logjikë. Ato kontrollojnë njëra tjetrën dhe krijojnë një diversitet për të qenë sa më të mbrojtur drejtë njerëzit. Pse thashë të paraprakisht? Sepse ka shumë mundësi, zoti Ramas, si për shumë çështje që ju po i shoh nëpër debate të ndryshme ose në town hall, të tipit t'i kthejmë naftën naftëtarëve. Se kam thënë ndonjëherë t'i kthejmë naftën naftëtarëve. Po, e ke thënë fjer. Problemi është që oil shef, mos ju ka shkushuar në një nga ato oficerë të sigurimit të shtetit. Jo, mbajshën im dhe thuaj që nuk e mbaroi Çili. Çili, vazhdo. Ka shumë mundësi që për rikthimin me emër tjetër të kësaj hetuesisë përgjithshme, që ka qenë një nga tmerret edhe në mënyrë të përqendruar, një nga tmerret e sistemit shqiptar. Jo, e kam vërtet, e kam shumë bindje. Po pra, e boll e përqendrove policinë shtetit në një ikull. Pse do i përqendrosh të tjerat? Brenda policisë shtetit lësh strukturë. Cilat tjerat? Dhe jo, dua të dal për ta them. Këtë e përqendrove mirë, shumë mirë. Për shtetin, për etj. Etj. Policinë shtetit dhe e thashë pozitive. Vazhdimi i këtij përqendrimi më duket i rrezikshëm, duket ndonjë jehon dhe ndonjë ndikim i atyre enverisëve që ke afruar. Më falni sekond. Dhe në një nga atyre oficerëve në lirim edhe kështu me radhë. Sepse, jo, se ti lë? Ke katër parti enveriste. E. Pse? Veni po 40 vjet që ka vdekur. Po, po Terezia si po thyn Enrit, ke qenë bash. Po thyn punizmi pak nga pak aty këtu nëpër. Se isha në labinot. Po shumë mirë. Lutem, tash të lutem. Shërbim shëndetësor plotësisht falas. Do kalojmë ke shërbimin tani do flasim për marrëveshja me mbarojmë të policisë se jemi këtu pjesë e Rogës. I kemi të gjitha. Data 29 edhe një herë tjetër. Është
datë që ndanë shqiptarët. Për gjysmën është fillim i robërisë për ju është. Cili ishte thelbi ke rendi? Nuk duhet përqendrohet. Absolutisht, është e rrezikshme. Byroja e hetimeve është e rrezikshme dhe shpërqendrimi atyre shërbimeve ka qenë një pjesë e reformës demokratizimit. Po, të pasiguria e jetës dhe të pronës qytetarë. Mund të më shpjegosh po po siguri? Siguri me ligj, me drejta njeriu dhe sipas modelit demokratik. Kush e kërkon byronë e hetimeve nga partnerët ndërkombëtar? Kush? E kërkojnë të gjithë partnerët ndërkombëtar dhe të gjithë asistenca ndërkombëtare për qëndrimin e këtyre shërbimeve dhe transparencën e këtyre shërbimeve. Sepse ajo që sipas teje që nga demokratike, që të gjitha këto s'kan lidhje me njëra tjetrën, ajo s'kan lidhje pra. Ruajnë, kontrollojnë njëra tjetrën. Dhe ja në mënyrë absolute janë të shpartalluara, të çorientuara, të çakorduara. Mund të vini drejtues të mirë. Ajo që po të them unë juve është që mos zgatroni. Unë thash, shikoje mos është ndikim i ndonjë oficeri të vjetër. Francez është anglisht. Ndonjë ish hetusi të përgjithshëm, zëvendës hetusi e kështu me radhë. Tash e kam thënë thotë një minutë pinë saj. E thash, shife mos e ke ndikimin verist. Të lutem shumë. Mos kalojmë nga dega ndeks, do flasim për tjerat me radhë. Çketi do ta shpjegojmë dhe shërbimin shëndetësor, edhe sa lidhje ka me Thatcherin dhe sa lidhje ka me këtë komunizmin tënd. Se këtu është problemi, e keni këtu ju komunizmin. Prandaj gjithmonë e keni. Mos bëj replika, ose zot Rama. Po do të përgjigjem. Më lëre të përgjigjem. Ka më pak mundësi ta kemi ne komunizmin. Kosh është sigurt. Edhe ti mund mos ta kesh, por nëse ke. Është dorëzuar që data 29 është fillimi i robërisë për gjysmën e popullit, është komplet jashtë loje. Po mirë, pra dakord. Shif librin Atze Fumbit se je kontradiktor. O, të lutem. Si e ka përjetuar data 29 shkodër? A ka robërinë në ndorin e Rendit? Jo, jo, kemi shumë lidhje me Rendin se tani. Po fol çfarë të duash për komunizmin brapa, po jemi ke Rendi, ato ndihemi lidhje. E trajtova rikthimin e byrosë hetimeve si ndikimin në veriz. Mendim është ta lë një orë në verizmin mbrapa po të flasim për zonë. Po, Rendi. Jo, lutem. Po, unë ndërpres këtu zgjidh formatin, zgjidh çështjen. Jo, më vazhdo flit. Jo, ose do të qëndrojmë formatin për cilin. Është prishje e një reforme të bërë nga qeveria demokratike thotë për qëndrimi i byros, nuk kam asnjë problem. Unë i lë programet dhe merrem me këta dhe Shqipëria shef sot një shfaqje që shkrihet. Po nuk kemi ardhur për këtë punë. Jo, po nuk kemi ardhur për kemi javën tjetër për të bërë shfaqje. Ju siguroj që bëj një shfaqje tani që shkrihet populli shqiptar. Dhe një marrëveshje etike. Merrem me këta. Po pra. Merrem me këtë. Një minutë. Me këta po kujdesem me ju. Me këta nisim mbase fiton. Juve po ju them edhe herë tjetër, mësoni të silleni, mësoni të silleni me njerëzit që ftoni mos merrni me replika. Ose kemi mos merrni me replika, po. Ne po ju them. Ne jemi për të sjellshëm. Kemi pjesën e programit apo se çfarë? Programi vetëm program. Mbasim kohë, shiko. Kot. Kemi pjesën e programit. Fokuso. Keni akoma ke ngelin pikë. Zoti Rama, ajo që tha zoti Çili është po prishni një reformë të qeverisë demokratike duke i rigrupuar ato që janë decentralizuar nga kjo mazhorat me qëllim të shkurtër që ka këtë. Ajo që tha zoti Çili është një butallëk që ka brirë të Saliut. Kjo është përgjigjja ime. Vazhdojmë me këtë. Kjo është përgjigjja ime. Kështu është me gërmat gdhaja. Zyroja e hetimeve është një enverizëm. Zi unë lash dosjen sot. I çfarë? Po, pyetja tjetër ka për pikat e Rendit? Jo, do kalojmë tek tjetra. Kush jo, ke. Unë jam në dispozicion pyetje. Po. S'ka problem. Shqipëria sipas statistikave evropiane renditet me kriminalitetin më të ulët në rajon. Gënjesht. Për 100 banor, Anglia ka 15 herë më shumë figura krimi. Jo, nuk është fare gënjeshtër. Shihni burimet burimet profesionale. Nga një ekspert European Source Book of Crime. Filloi call center. European. Po ti punon call center, po më thua mua call center. Po punon call center. Po ti punon i ndihmuar replika më sipër. Se kthehemi me replika. Mos bëj replika. European sa është sipas jush Tahiri? S'është e vërtetë. Source. Ta them unë, ta them unë, një zon, ta them unë, se kjo është, e kupton, sipas burimit. Po thuaj mos bëj replikë. Po. Sa është? Tani. Pra, po them që të bëjmë me programin me publikun. Sa është? Sipas po. Shqipëria për 100 mijë banor. Dëgjoni me vëmendje këtë dhe unë mbaj përgjegjësi për këtë. Shqipëria për 100 mijë banor ka 4 herë më shumë vrasje se sa vendet e Bashkimit Evropian. Shqipëria për 100 mijë banor dhe për 4 herë më pak makina ka 4 fishin e aksidenteve në rrugë. Këto janë fakte. Aksidentet është vërtet. Aksidentet është vërtet. Ato, jo, aksidente jo, po të flas për vrasjet, po të flas për plagosjet, po të flas për kriminalitetin. Ato SMS-t jam nuk jam se si merr gazetari çështjet e tia. Nuk ka European Source Book of Crime. A mund të vazhdojmë respektojmë publikun, lutem se këtu e kam me radhë. Ka pyetje tjetër për Rendin apo të kalojmë tek? Po, shkollaku. Po. Dy pyetje. E para, me që e keni prioritet dhe prezentuat parin Rendin dhe Krimin, a jeni
të sigurt dhe a keni bërë verifikime që brënda grupit tuaj parlamentar ose në kuponën drejtuese të Partisë Socialiste ka person në precedent penal. Dhe dyta, nëse fitoni, pra do merrni një ministri, ministrin e brëndshme, që merret direkt me luftën kundër krimit, a njihni ndonjë arritje gjatë 8 viteve të qeverisë së Partisë Demokratike në luftën kundër krimit, bandave kriminale, krimit organizuar, e tjerë figurat krimit që kanë qenë shqetësuese deri në 2005-ën? Atëherë përgjigjja është e thjeshtë. E para, për pyetjen e parë, kemi kërkuar dhe kemi marrë dëshmitë e penalitetit për të qenë formalisht në rregull nga të gjithë ata që janë në skuadrën tonë të deputetëve. E dyta, në qoftë se doni nga unë arritjet e Partisë Demokratike për t'ju dhënë një përgjigje, mund të them që në vitin e parë të qeverisjes, në të parin fare, që s'mbahet më ndonjë, u shpreh një vullnet për t'i hapur një luftë krimit, por ai vullnet filloi dhe mbaroi aty, u realizuan disa goditje të rëndësishme dhe të lavdërueshme, ama gjëja që ndodhi ishte që nuk u ndërtua një ngrehin institucionale, po ndërtua një qet e cila u shturr, dhe nga shturja saj qete, nga rënimi në rënim, jemi sot në pikën më të ulët që ka qenë ndonjëherë policia e shtetit shqiptar, qysh nga themelimi i saj. Dhe për këtë, po të duash, mund të vazhdojmë të diskutojmë, po këto janë përgjigjet. Pyetje tjetër për Rendin? Në parë trashëgimi profesionist. Urdhra? Pyetje. Si? Si? Sepse në fillimet e mandatit të parë trashëgoi profesionist në detyrë, trashëgoi model pune dhe mbi të gjitha trashëgoi një mënyrë të të luftuarit krimit edhe qasje edhe një situatë kriminale normale. Por e vërteta është, më falë, e vërteta është që trashëgoi, çfarë trashëgoi, por ama shprehu një vullnet. Një vullnet që mbeti aty dhe që pastaj nuk kishte se si të shprehej. Se u shkatrua. Po nuk ka nevojë për ai të bëri një plotësim. Përveç drejtorit dhe nën drejtorit, përgjithshëm janë të njëjtët oficerë dhe të njëjtët drejtues të 20 vjetëve në Shqipëri. Kush e thotë SMS? Jo, jo SMS, fare. Dumbullaku, Voci, gjithë njësoj. Përveç drejtorit për Rendin, përveç drejtorit dhe nën drejtorit janë oficerët profesionistë të strukturës shqiptare. Marrim një situatë konkrete për Rendin. Përveç zotit Ndreu. Supozojmë se bëhet një protestë e ngjashme me 21 janarit. Si do ta zgjidhë policia e shtetit që ju mendoni të ndërtoni një situatë tillë, do të them. Nuk ka përpasme situatë se ajo. Jo, i referohem faktit që në lidhje me atë demonstrat kishte raportet kontrollit brendshëm të etj etj të auditeve të policisë. Pra, cila është qasja juaj, do të thënë në qeverisë në arshme në lidhje me demonstratat si provokim të rendit publik të po. Ato raportet brendshme ishin të gjitha të fabrikuara për të justifikuar ato dhunë që u bë. Sepse në qoftë ato raportet brendshme do kishin një fije të vërtetë, një armë do ishte gjetur në bulevard. Me atë super filmim që i është bërë demonstratës dhe me atë qëmtim një për një që i është bërë demonstruesve dhe me gjithë ato arrestime barbare që u bën, një cop revole do ishte gjetur. Nuk u gjet asnjë. Ndërkohë që nga ana tjetër në këndvështrimin jo timin, por mbas edhe diskutimeve të gjëra edhe me ekspert, ajo që ndodhi atë ditë ishte mu ashtu siç ma pan dhe mua syt. Ngutje e policisë që shturi turmën dhe e çoi pastaj të gjithën në kaos. Që dhe policia do ishte më e përmbajtur dhe më profesionale, gjërat nuk do kishin shkuar. Pyetjet e tjera kalojmë te çështja tjetër. Kemi shumë çështje tjetër. Çështja tjetër që keni. Po me këtë pjesën e fundit jemi rregull, se mund të ecim shumë mirë. Çështja tjetër që keni përzgjedhur zotë Rama, cila është? Me çfarë përzgjedhjen e bëni ju? Po. Në fakt, e filluam me krimin duke qenë se është një nga problemet më të mbreta të shoqërisë shqiptare, krimi dhe pasiguria. Edhe si nga të dhëna që tha Sajmiri dhe nga ato vrasjet edhe aksidentet që dëgjojmë çdo ditë në rrugë, e dim që është bërë vërtet problem social. Duam që përqasjen në luftën kundër krimit ta kemi jo vetëm me përqasjen militariste, jo vetëm duke forcuar ligjet, jo vetëm duke zbatuar mirë ligjet, po duam edhe të luftojmë shkaqet e krimit, që janë sigurisht lidhura me varfrinë, me papunësinë,
me dëshpërimin social, me mungesën e shpresës, dhe i munduar që në program të gjitha pjesët e ti, dhe kjo pjesë për cilën unë do flasë sot, ripërtëritja e shoqërisë, që përfshin në fakt shërbimet publike, arsimin, shëndetësin, fushën sociale, të adresojmë këto shkaqet kryesore të krimit. Një prej cilëve sigurisht është varfëria, flasim për një varfëri reale në Shqipëri rreth 40%, flasim për 1 milion të papunë, flasim për një numër të madh familje që marrin ndihmë ekonomike, që është rritur në fakt nga viti 2008, jemi sot në mbi 100.000 familje që marrin ndihmë ekonomike në Shqipëri, të cilat jetojnë vetëm me 40.000 lekë të vjetra në muaj. Kjo pjesa e familjeve që marrin fakt ndihmë ekonomike është kryesisht e përqendruar në veri të vendit. Në Kukës 73% e familjeve jetojnë me ndihmë ekonomike, në Dibër 49%, Shkodra 28%, Lezhë 23%, në përgjithësi Shqipëria 13.9%. Fakt është paradoksale që këto zona që votojnë më shumë Partinë Demokratike janë më të varfra, kanë më shumë familje që marrin ndihmë ekonomike, kanë më pak të ardhura dhe për ne kjo konsiderohet jo vetëm politik pasive, po një politik që ka ricikluar varfërin, nuk i ka nxjerr familje shqiptare nga varfëria, përkundrazi, i ka mbajtur për një kohë gjatë aty, duke mos i nxitur për të punësuar, apo duke mos i ofruar shërbime. Shqiptarët janë të varfër, jo thjesht se nuk kanë mjete financiare, po ju mungon edhe aksesi në shërbimet publike, në arsim, në shëndetësi, në shërbime sociale. Një dhënë tjetër të rëndice, sidomos për mua edhe si nën, edhe si pedagoge, është e dhëna e fundit nga baga botërore, 57% e 15 vjeçarëve janë analfabet funksional, ndërko si pas USAID-it, 15% e fëmijëve tanë janë analfabet, si pas të dhënave të UNICEF-it, 10% e nxënësve braktisin shkollën, të gjitha këto janë të dhëna që janë nga institucionet ndërkombëtare, që janë në fakt rënqetëse, që tregojnë jo vetëm rënimin e arsimit, por edhe se si do tjetë e ardhmja nesër. Ne vërtet jemi të shqetësuar për pjesën e analfabetizmit funksional, për pjesën e prishjes së cilësisë së arsimit, duke cënuar në fakt të ardhmen e fëmijëve tanë dhe të ardhmen në Shqipërisë nesër. Nga ana tjetër, në fushën e shëndetësisë, një nga fushat që na prek të gjithëve, një nga fushat që është më problematike, një sistem të rësish i rënuar, edhe para disa ditësh Banka Botërore e nxori si të dhënë të përsëritur faktin që në shëndetësi për çdo 100 lekë që shpenzohen për shëndetësi, 60 lekë paguhen drejt për drejt nga qytetarët, nga xhepat e tyre, 33 lekë paguhen nga taksimi i përgjithshëm dhe 7 lekë paguhen nga sigurimet shëndetësore. Pra shteti edhe peshën e arsimit dhe të shëndetësisë dhe të shërbimeve sociale e ka hequr nga vetja ja u ka lënë familjeve shqiptare. Kështu që në kushtet që familjeve ju duhet të përballojnë këtë sistem shëndetësor. Se shteti nuk e merr nga familjet aty ku e merr, po njësoj është. Le ta mbaroj paraqitjen. E lam që. S'ka problem, po mund të më bëni pyetje patjetër. Në kushtet që jemi, edhe arsimi, dhe shëndetësia, dhe fusha sociale, nga kjo qeveri që kemi konsiderohen si mall. Ne duam ta ndryshojmë këtë gjë. E munduar që tek pjesa e programit në diskutime që kemi bërë, ka bashkëpunimi me ekspertë të ndryshëm, nga bashkëpunimi me grupet e interesit dhe nga mendime që kemi marrë prej tyre, të marrim ca zotime konkrete të cilat jemi të angazhuar të realizojmë jo vetëm, pa tjetër në bashkëpunim, pushtet qëndror, pushtet vendor, shoqëri civile, universitete, organizata të shoqëri civile, donator, pa tjetër dhe institucione fetare, duke dashur të bëjmë më të mirën, por në rast të parë dua të siguroj që për ne, shërbimet publike, në rast të parë, konsiderohen si e drejtë e individit dhe shteti duhet ketë përgjegjësi për t'i garantuar ato. Një nga zotimet e para është reduktimi i varfërisë dhe i përjashtimit social. Sigurisht në program janë të detajuar të gjitha hapat apo zotimet konkrete, që janë të lidhura pa tjetur dhe me fushën e ekonomisë, që do flasi profesor Shkëlqimi, me hapjen e vendeve të punës, me arsimi profesional, me për llogaritjen e minimumit jetik duke konsideruar si kufirin e varfërisë dhe duke ofruar shërbime sociale për familjet në nevojë dhe për gjithë qytetarët.
Një nga zotimet që lidhet drejt për drejt me ndihmën ekonomike dhe me politikat aktive që ne duam të ndërmarrim, është zëvendësimi ndihmës ekonomike me programin e reintegrimit social, duke ofruar mundësi që familjet me ndihmë ekonomike të kenë mundësi të punësohen, duke hapur vende pune në institucionet publike, kryesisht me pushtetin vendor, në projekte komunitare, për t'i dhënë mundësi për të dalë nga varfëria dhe për të fituar më shumë të ardhurat. Pjesa tjetër e zotimit është lidhe drejt për drejt me arsimin, duke qënë se ne, si Parti Socialiste, e konsiderojmë arsimin si politika më e mirë ekonomike, kërkojmë që burimet financiare për këtë fush të jenë jo më pak se 5% e prodhimit të përgjithshëm bruto, duke qënë se vërtet e konsiderojmë prioritet dhe duam fuqishëm të investojmë në fushën arsimin. Përsa i përket fushës së shëndetësis, doja thosha në fakt që e para dhe zotimi, u tha dhe nga kryetari më parë, zotimi dhe përgjegjësia dhe sfida më e madhe që duam të ndërmarrim, është në fakt në fushën e shëndetësis, është ofrimi shërbimit kombëtar shëndetësor, shërbimi shëndetësor falas, duke bërë një mbulim universal, duke bërë në fakt një ndryshim rënjësor të sistemit shëndetësor, dhe duke ofruar shërbimi shëndetësor falas si një drejt jetike për çdo individ, duke ofruar përgjegjësin e shtetit për të garantuar këtë për çdo qytetar, i siguruar ose i pasiguruar tjetër, i punësuar ose ja. Ndërkohë në fushën e shëndetësisë, doja të thosha edhe dy gjërat tjera. Një nga zotimet që është risi, do thosha kontroll mjekësor bazë për çdo shqiptar mbi 40 vjeç, jemi zotuar që ta bëjmë këtë brenda vitit të parë të mandatit qeverisës, duke u munduar që të kemi një përqasje parandaluese për sa i përket problemeve shëndetësore apo sëmundjeve që këto 10 vitet e fundit janë rritur së tepërmi. Unë do të thosha edhe pjesën e uljes së heqjes së taksës së ilaçeve, 10% taks mbi ne i quajmë taksa e smundjes, fakt mbi çdo ilaç dhe heqjes së taksës për shërbimin shëndetësor. Këto janë tre nga zotimet konkrete krahas të tjerave që ne kemi marrë në fushën e shëndetësisë. Tek fusha sociale, një nga zotimet është sigurisht ngjerrja e pensionistëve nga varfëria, duke dashur të reformojmë fuqishëm skemën e pensioneve dhe duke rregulluar raportin e pagave me pensionet, duke barazuar pensionin e fshatit me të qytetit dhe duke nxjerr realisht pensionistët nga varfëria, jo thjesht përmes rritjes së pensionit, po edhe përmes ofrimit të shërbimeve të tyre. Dhe zotimi i fundit, jo për nga rëndësia, po patjetër unë doja thosha fuqizimi i grave dhe vajzave, për cilën kemi një program specifik duke konsideruar dhe nevojat që kanë gratë dhe vajzat në Shqipëri dhe problemet me cilat ato përballen, që nga fuqizimi ekonomik, pjesëmarrja në vendimarrje, parandalimi problemeve shëndetësore, lufta kundër dhunës dhe krimit në familje, meqense është një nga problemet kryesore, dhe sidomos ofrimin e shërbimeve për gratë e zonave rurale dhe për gratë e moshuara. Faleminderit, atëherë do vijoj me pyetjet apo do me kompromis për po, një pyetje edhe. Kemë 10 minuta pyetje se duhet fusë reklamat vetëm për punë kohe. Një pjesë e mirë e këtyre masave që ju parashikoni ka një faturë financiare. Do në qoftë se ju keni një, domethënë një faturë përmbledhëse dhe një faturë detajuar për disa prej këtyre ndërhyrjeve, duke raportuar me atë që situatën që është sot, ta zëm qoftë se ju thoni shërbim shëndetësor falas, ose heqen e 10% të taksës mbi ilaçet. Do të thonë, si do ta zvendësoni atë kontribut të, që vjen prej këtij 10%, do në çfarë forme të rritje pensioneve në nivel dinjitos, që është po ashtu problem. Them diçka këtu. Po. Sot Shqipëria në vit, sa dhe si? Po. Sot Shqipëria në vit harxhon 800 milion pak a shumë dollar për kujdes shëndetësor. Shqipëria ka një skem, një sistem, ky që do heqim ne mbas 23 qershorit, bazuar mbi sigurimin. Që do thot, bazuar mbi të punësuarit. I jem punë, sigurohesh edhe 90%. Merë kujdes shëndetësor pa pagesë kur ti ke hallë. Ky sistem është themeluar në vitin 1994 dhe vazhdon deri sot. Tani, shikoj pak aty, nga 800 milion dollar që harxhohen në Shqipëri në vit për kujdes shëndetësor, vetëm 7% dalin nga skema.
Pra, kjo është skem komplet disaster. Vetëm 7%. 33% dalin nga taksimi përgjithshëm. Dhe 60% dalin nga xhepi. Po nga xhepi i kujt? Qytetarëve. I qytetarëve. Nga xhepi i atyre qytetarëve që s'janë të siguruar. Për jashtë, po themi një 5% që janë të pasur, që shkojnë në spitale private etj. Etj. Pjesa tjetër janë ata që nuk janë të siguruar. Dhe janë ata që s'kanë lek në xhep. Tani si nxjerrin këta nga xhepi gjithë ato lekë që si kanë? Ja u themi ne që i kemi parë me sytë tanë, gjithandej gjithë Shqipërinë, marrin borxhe, shesin lopën, shesin delet, shesin dhe shtëpinë, tokën, shesin tokën, sepse ju bie fatkeqësia në shtëpi duhet mbajnë ju. Falë, tashti, duhet bijem dakord edhe që ky fond i përgjithshëm janë 800 milionë, pra 300 milionë. Një minutë, një minutë. Buxheti 500 nga qytetarët. Të lutem se s'bëhet ashtu llogaria, se është pak më sofistikuar. Po themi. Pra, bijem njëherë dakord që kjo nuk funksionon. Është e dështuar, është e marr fund. Është një skem që tani këtu Çili nuk ka çfarë të thotë, se kemi besoj simpatitë përbashkët për Michel Rocardin, një ndoshta kryeministri më i suksesshëm i Francës, ishte socialist, po socialist i djath, i cili që kur erdhi këtu në vitin 2008 dhe diskutuam për këtë çështje, tha, sistemi i sigurimeve për një vend si Shqipëria dhe për një vend që nuk është Gjermania, nuk është Franca, është i destinuar vetëm të hajë vetë vetën dhe të hajë njerëzit. Kaloni direkt në sistemin tjetër. E tha Michel Rocard këtë punë, një nga kokat më të dritura që ka kjo Europë. Dhe s'ka të bëj fare me atë që thot ai komunizmi, po ka të bëj me kalimin në një sistem që sot nuk e ka vetëm Anglia, por shumë vende të tjera po i atashohen dhe veçanërisht vende më pak të zhvilluara, si puna jonë, shkojnë të ky sistem. Tani, si shkohet ke ky sistem? Nuk është llogaria që, po mirë, këto 60% e 800 milionit, tash s'do i paguajnë këta, do i paguaj shteti, nuk funksionon kështu. Është një ngrehim tjetër institucionale, që bazohet në një sër mekanizmash, dhe që sjell financimin e gjithë shëndetësisë, në mënyrë efektive. Dhe ke financimin e shëndetësisë, më fal. Dhe ke financimin e shëndetësisë. Kemi raportin që prap besoi Universiteti Evropian i pëlqen. Kemi raportin shpenzim eficiencë. Pra, sa shpenzojmë, çfarë eficiencë kemi. Dhe këtu ne na duhet të bëjmë, nuk është thjesht çështja financiare, sepse ne nuk imagjinojmë do marrim këto lekë, do t'i hedhim në këtë lloj lupëtimi. Ne duhet të reformojmë gjithë sistemin e spitaleve. Pra, janë disa nga rrisitë sa skeme të redo. Dhe këtu, po ta them, dhe këtu reformimi i sistemit të spitaleve është themelor për të kaluar nga spitali siç është sot, se shikoj çfarë ndodh. Pretendohet një financim në thonjza jo komunist, në një spital që është komunist, ky është spital komunist, nga i pamja e menaxhimit. Si do reformohet? Duhet të kalojmë në ndërmarrje spitalore. Pra, duhet t'i japim spitaleve autonomi në shpenzimin e parave. Ministria e Shëndetësisë nuk duhet bëjë më tendera për çdo gjë. Ministria e Shëndetësisë dhe qeveria duhet të monitorojë si shpenzohen parat, por jo të hyjë në mikromenaxhim, duke i dhënë mundësi spitaleve që, duke u kthyer në ndërmarrje spitalore, duke pasur autonomi buxhetore, të fillojnë të shpenzojnë në mënyrë eficiente dhe të gjenerojnë fonde. Ajo, por këtu do t'i kërkoja Begjes një shtesë, një plotësim në funksion të procesit se si do bëhet kjo. Kalimi nga ky shërbim tek shërbimi me volum universal do të bëhet brenda harkut 4 viteve me faza. Nuk diskutohet, nuk është gjë që bëhet tak fak, me faza, por pa asë më të volin dyshim, në fund të 4 viteve, çdo shqiptar do shkoj të dera spitalit dhe pjesën që sot e blen se cili, aji që është i punësuar, blen sigurimin shëndetësor, aji që sështë se blen dot, atë do të blej shërbimi kombëtar shëndetësor, është një institucion i ri që do të ngrihet, shërbimi kombëtar shëndetësor, i cili do të bëjë, si thush, asiguratorin e të gjithëve. Dhe kush është i smur dhe ka nevojë për shërbimin, do ta marrë nga shërbimi kombëtar shëndetësor. Dhe shërbimi, duke qenë i siguruar. Çdo shqiptar me banim rezident në Shqipëri do të jetë i siguruar.
Do të kam marrëdhënie pune. Do të paguaj. Nuk do të paguaj. Jo, jo, jo. Edhe po sjell marrëdhënie pune. Edhe një sekond. Sot sigurimi e bën çdo individ. Po pra. Individi që s'ka mundësi se bën. Çdo shteti, shërbimi kombëtar shëndetësor do të bëj sigurusin e të gjithëve. Pra edhe unë që s'kam punë. Apo. Okej. Dhe një datë. Do çdo shqiptar, do të thonë, çdo i punësuar, çdo paguaj më taksën. Ne ke pak vështirësi. Sigurimi shëndetësor. Mos e ke bërë këtë që po ngelë vet pa punë ti je siguruar. Çdo shqiptar, pas do të paguaj taksën e që paguajn punësuarit për sigurimin shëndetësor. Dakor? Nuk do paguajmë? Jo. Jo. Parat do sigurohen nga buxheti shtetëror. Jo, parat do sigurohen. Të gjejmë shpjegimet e lirë. Po duke e dialoguar e kuptoj më mirë. Se s'kam unë s'kam filluar. Jo, s'ka problem. E kemi lexuar programin, e prandaj thamë të bëjmë. Jo, po shpjegimin teknik po them. Okej. Çdo i punësuar do paguajë më taksën e sigurimit shëndetësor. Jo. Të gjitha parat do sigurohen nga taksat e përgjithshme të popullit. Jo, dëgjoj tani, po. Dakor. Atëherë. Një pensionist që ka punuar 35 vjet në punë dhe ka paguar sigurimet e tij shoqërore 35 vjet. Jan 520.000 të tillë. Këta persona me paratë që kanë paguar taksa dikur marrin shërbimin shëndetësor. Këta përsëri do paguajnë taksa për këtë shërbim? Atëherë, ta shpjegojmë. Edhe një pyetje bëhet para se. Po, dakor. Po që ti më mbledh. Se mund të jenë mund të plotësojnë ditën. Dëgjova zotë Rama që tha spitalin do kthenë ndërmarrje. Po, spitalore. Po. Këto, si ndërmarje, do financohen nga buxheti shtetit, apo do marrin parat e pacientëve dhe me to do menaxhojnë? Po, po. Atëre, me që e tha ty, po, të ndrim nga Iliri. Atëre. Sa qef? Jo, qartë. Po, ta fillojmë nga pensionistët. Ja, bashkë këtë. Pensionistët, edhe sot, janë shtresa pasive dhe janë të mbrojtur dhe kujdesi tyre financohet nga taksimi përgjithshëm. Pensionistët dhe fëmijët. Kam paguar 35 vjet të punës, sigurime. Jo, se kanë paguar sigurime shoqërore, po flasim për sigurim shëndetësor që ka hyrë në Shqipëri për herë të parë në 94. Po. 10 vjet kanë paguar, 15 vjet, 20 vjet kanë paguar. Kontributet e sigurimit shëndetësor në Shqipëri, po dhe sigurimit shoqëror, janë kontribute që paguhen jo për të ardhmen tënde. Ne kemi një model që quhet pay as you go, që ne që kemi mundësi dhe punë kontribuojmë për ata që kanë nevojë sot, që do të thotë, edhe pensionet e sotme paguhen me kontributet tona. Edhe nevoja për kujdes shëndetësor e një të smuaj paguhet me kontributet sot. Duhet paguaj me kontributet e shqiptarëve. Për fat keq, mbas 18 vjetësh ngelëm këtë 7%. Modeli i propozuar në 94-ën na u propozua nga jashtë. U bazua në atë Shqiprin, Zvicra e Ballkanit, që do kishte punësim të rregullt nga hëna në të premte në fabrika masive. Kjo është arsyeja pse Michel Rocard na ka thënë 2008-ën, cili ka qenë vetë prezent të bisedë në një universitetin e tij, që e ardhmja e Shqipërisë, sa do zhvilluar të jetë, nuk do të jetë Gjermania dhe Franca e fabrika të gjysmës së parë të shekullit 20, kur ky model u krijua dhe vazhdon të funksionojë. Në Gjermani, kontributet mbulojnë 85% të shpenzimeve. Pra kjo është arsyeja pse ne kemi ardhur një përfundim. Pse? Sepse Papa Kshullaku e paguën shqiptarët nga xhepi. Po ka një problem tek shëndetësia. Shëndetësia është sipas nevojës. Tash do bëj një arsyetim, kërkoj ndjesë që s'do të përdor për shembullin tuaj. Unë kam të ardhurat larta, ju keni të ardhurat mesme. Nuk besoj ofendoni për këtë pozicionim. Jo, po. Realitet. Atëre, në momentin e sëmundjes, kostoja është i pas nevojës. Shpenzimet e mija nga xhepi për atë sëmundje, që është e njëtë me tuajën, në raport me të ardhurat e mija, janë një përqindje më e vogël. Me të ardhurat e tua, janë një përqindje më e lartë. Dhe të thotë, është barë më e rëndë. Prandaj bie që kur sa më smunesh e ke barë edhe më të madhe. Të kam qartë. Pra, do rregullohet. Kjo është arsyeja pse ne mbas 18 vjetësh vim në një qasje të re. Po ku do i gjeni lekët? Si do ta bëjmë? Si do ta bëjmë pra? Tash jeni pyetur si do ta bëjmë? 800 milion ku? Si ja. E para 800 milion që ka shumë shpërdorime, ka shumë histori. Po të vim tash tek spitali. Jo, jo, as janë ato. Po sot. Jo, 800 milion janë sot se shpërdorohen. Dhe përdoren në pikë të hallit kur janë ditën e fundit. Më fal, vetëm një ndërprerje. Se Shkullaku ka qenë disa vite në Kosovë. Nuk e di e ke pas rastin. 4 vjet e gjysmë. Shkoi në spital. Por një gjë. Po ju ndoqa që ju ka pëlqyer shumë. Gjë është e sigurt. Jo, sepse Shqipëria sot nga buxheti harxhon rreth 300 milion. Kosova rreth 70. Po të shohësh shërbimin. Është më i mirë atje se varet vin këtu kurohen. Ka trashëguar tjetër sistem. Nuk ka rëndësi. Shumë. Ajo ka trashëguar, diçka është. Po tjetër sistem. Diçka është ka trashëguar. Shtet. Po pra shtet, shtet. Po pra, rregull pra. Model, do të thon, vim ke kjo model. Mungesa e ngrehinës së shtetit na bën ne që të harxojmë 300 milion e mos bëjmë punën as për 7 milion. Atëre. Ne këtë do bëjmë ne. Ky është dyshimi.
Ka patur 100 milion. Ka patur një diskutim? Jo, jo. Që ne do bëjmë, të do bëjmë. Ku do gjendet 100 milion? Do ekim shpërdorimet. Financimi është pyetje reale. Unë do skemën. Po pra, financimi është reale. Ka patur një diskutim ç'është kjo falas. Kur ne kemi thënë shërbimi shëndetësor kombëtar do ta blej kujdesi shëndetësor, çur kemi thënë blerje, do thotë kemi thënë kosto. Pra ne pranojmë që ka një kosto. Sigurisht. Ky shërbim shëndetësor kombëtar e blen për llogaritë qytetarit. Të çdo shqiptari me banim të përhershëm në Shqipëri, që do të thotë gjithëve një kartë, vazhdojmë. Po kartën nuk ka rëndësi kartë. Ne jemi të drejtën të shkojë atje. Iku. Kur mbaron trajtimi i sëmundjes së pacientit Ilir Beqa, spitali i reformuar do të flas pas pak, prodhon një faturë dhe ja çon shërbimit shëndetësor kombëtar. Shërbimi shëndetësor kombëtar i paguan faturën. Ku i morën lekët? Nga taksimi përgjithshëm, çili. Dakor? Sepse kemi shtetërorë është ky. Nga nafta, nga minerat, nga këto. Nga taksimi përgjithshëm. Tashi çfarë ndodh me spitalin? Duhet të kthehet nga njëra anë në ndërmarrje ekonomike, të pyet ekonomik. Eksakt. Dhe të vendoset aty qeverisja klinike. Ço do të thotë? Duhet bëhet pra se këto ka bërë bota para 30 vjetësh që erdhi këtu. Britania, Italia, etj. Si bëhet? Bëhet me përcaktimin fillimisht të protokolleve të sëmundjeve. Në Shqipëri ka 5 vjet që flitet dhe janë letër. Që do të thotë? Sëmundja A ka nevojë për 1, 2, 3, 4, 5. Mëtej, ka avancuar bota dhe ka fillu që në Amerikë në 78-ën, përvaluar kosë në dha DRG, po e them anglisht, Diagnose Related Groups. Që do të thotë? Fillon dhe kryojt ideja që sëmundja A, si në spitalit Korçës, si në spitalit Tiranës, si në spitalit Vlorës, ka këtë protokoll dhe prodhon këtë kosto, sepse këtu ne kemi parë që u dira në spitalin e Kuqovës, në këtë reformë që bëjmë tashi, një e smur 4 dit me apandesit, ka bërë 120 litra serum. Nuk i dalin 5 dit, 24 orë, këshu historisht. Pra, është gjithë kjo proces, sigurisht, është një proces që do të ka kone e ti, ne jemi të vendosur. Po, kjo është pjesë e profesionalizimit, kjo skema ekonomike akoma. Pse mendoni që ky shërbim, ku gjithçka do paguhet prapë nga shteti për spitalet, ai drejtori i spitalit. Ja, për këtu është pra drejtori. U po të them, ndërmarrje ekonomike dhe qeverisje klinike. Ky shërbim si ka ai të rrisë cilësinë e shërbimit, dhe profesionalizmi, gjithçka i paguhet nga shteti. Jo, si paguhet faturat i paguhen me nga taksimi përgjithshëm. Paguhet nga shteti. Instituti pra. Një sekond. Por në qoftë sa është spitali keq, ti nuk shkon më në Durrës, po shkon në Elbasan. Ah, do ketë spitalet mira të këqija. Patjetër, sepse dhe ai spitali të vitit, faleminderit. Nuk është drejtori që është militant, konkurrenci i spitaleve publike, nuk është konkurrenci i spitaleve publike. Jo, ka, nuk është çështje. Po, ka pra të shikosh. Është pa lexuar me kohë. Tash, më fal. Tani, se këto tani janë, s'kem ngel, janë pyetje legjitime, por përgjigja nuk është as magjike, as diçka që nuk ekziston. Përgjigja është shumë e thjeshtë. I është aty ku diskutohet. I the, ka një ndryshim, the, se ata kanë shtet, kanë pas shtet. Po shtet do ndërtojmë ne pra. Ndryshimi që do bëjmë ne dhe që do sjelli të gjitha këto, do jetë që ne do bëjmë shtet. Dakor, po. Kjo është përgjigja. Po patjetër. Kjo është propagandë. Propagandë? Po pse që, po pse, ajo, spitalet e Kosovës... Ti mund thua është do pësua di ore, po më thëmë si, si. Spitalet e Kosovës, propagandë janë. Si, si. Po të shpjegoj... 50% e shërbimin të Kosovës privat. Po të shpjegojt, po pra mirë pra, dhe kjo është ndryshimi qik tashi dhe i edhe i profesionave, e kupton? Po të shpjegojt që bë çdo gjë, ka vetëm një... Ka vetëm një... Se profesion nga në gjithë të vetëm ka një shpjegim. Për profesion nga nuk e. Reform. Pra, po ta them, strukturalisht, do të ndryshoj gjithë ngrehina. Nuk do jetë më Ministria e Shëndetësisë që merë gjithë parat, po shumë e rëndësishme. Dhe autonomia bugjetore e spitale, po një minutë pra, sepse kjo është një gjë tani, që efekte, po pyetja kjo është një gjë, pyetja jote, po ta shpjegoj. Ta bëj beqes më mirë. Ndërmarrje bugjetore, ndërmarrje spitalore, si do funksionoj, ku nuk gjeneron vetë ardhura. Ka që shpjegoj. Kulak, po të shpjegoj këtë. Shërbimi i kombëtar shëndetësor financohet nga taksimi përgjithshëm zotëri. Dakor? Tani po të them që arsyeja pse në vende më pak të zhvilluara si Shqipëria preferohet kjo skemë është edhe sepse ul korrupsionin. Ta shpjegoj unë si ul korrupsionin. E ta shpjegoj unë se si drejtori apo mjeku do jetë shumë më i predispozuar të rinë në këmbë pacientit, sepse para një herë shqiptari kur shkoi ke dera, do ta di që për shqiptarin paguan dikush. Pra kur ti thot ai që shikoj ku i ke lekët,
Atëherë është në rrezik ai që kërkon lekët, sepse ai udhëroi unë për mua paguhet. Vet. Lekët e tij ai ka shqiptarin që shkon te mjeku. Mor një sekondë, mor një taksë. Andi, Andi. Sot shqiptari shkon në spital dhe merr shërbim falas. Nuk merr shërbim falas. Po, zotëri Rama, zotëri Rama, këtë kam qartë. Shkon pacienti në spital, po, kurohet. Merr shërbim falas. Në rast se pacienti ka nevojë për të bërë një eko dhe është i pa siguruar. Po, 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 Shqipëri pa Shqipëri atë gjithë. Po flasim për Shqipëri atë gjithë. Po mik, po flasim për njerëz që shesin gjithçka edhe çaj në për rrugë. Do të shesin edhe me këtë sistem, me këtë mënyrë drejtimi. Sepse gjëja që drejtori i spitalit vërtet, drejtori i spitalit që dori 4 vjet në detyrë. Mor dëgjoj, dëgjoj këto, po leni këto prava, mor dëgjoj këto. Po ne ku jetojmë? Prava janë këtu dori 4 vjet. Kjo a dori 4 vjet në detyrë, a dori 40 vjet, këto ta shikojmë. Ne këtu flasim për skemën. Flasim për sisteme. Nuk kemi ardhur të flasim se a kush do jetë drejtori edhe sa dori drejtori. Po flasim për sisteme. Sepse ndryshimi i madh midis jush të gjithëve çaj jeni ju. Dhe me e di kush është? Ju mendoni që korrupsioni është i lidhur me persona. Kurse unë kam një mendim komplet tjetër. Që po nuk ndërtove sistem, je i dënuar korrupsioni vetëm me persona lidhur. Je i dënuar të njëjtë mendim për rast. Po nuk ndërtove të njëjtë mendim. Po nuk ndërtove sistem. Je i dënuar të përsëri të hysh në të njëjtin cikël. Atëherë, gjëja që ne propozojmë, do ta filloj me ty pra. Është shumë e thjeshtë, bëjë lutem. Gjëja që ne propozojmë është shumë e thjeshtë. Ne do ndërtojmë një sistem të rishë ndërtesor, kaq. Dhe ky sistem i rishë ndërtesor do të cieli pasojat që ka sjellë mëdhe të tjera. Ne nuk e kemi në shpik. Po pra, e ka sjellë mëdhe të tjera. Me një kusht. Ka sjellë, kanë shkruar. Drejtori të jetë njeriu i ri, infermierja të jetë njeriu i ri. Është shumë nuk bëhet ajo. Pse është por kudo që nuk funksionon gjëja publike kudo. Banalizim tani drejtori. Shërbimi shëndetësor kombëtar në Angli është disaster. Çilo. Po, po, çilo. O çilo. Është disaster. O çilo. Jo, fal, fal. Katastrofë pasur vllajën është disaster. Dgjoj, ju të dy jeni, dgjoj, ju të dy. Jemi. Çfarë jeni ju be? Ju jeni shëmbëtyra ekselente e ignorancës që bëhet argument. Shërbimi kombëtar shëndetësor në Angli është disaster. Po qoftë ti thua që shërbimi shëndetësor në Angli është disaster, kjo është pa bësh ignorancë argument. Edhe sistemi arsimor. Shërbimi shëndetësor është disaster. Edhe arsimori publiku në krahasim me mesatarën europiane është më poshtë. Shërbimi shëndetësor është ajo. Shërbimi shëndetësor. E tha shumë. Po më me Evropën ta krahasoj, ta krahasoj me Shqipërinë, o beqë. Stop. Shërbimi shëndetësor angles modeli është disaster. Shikoj, mos qesh kot se është disaster argument. Ne shërbimi se po mos kishe bekë do jetë disaster. Shërbimi kombëtar. Mos kishe bekë do diet lidhje dy llafe këtu. Ky edhe avokatin. Po deshe, shërbimi kombëtar do të jetë disaster. Para bekës duhet të fus reklama. E quante në krahasim me vendet Milton Friedman e quante dy vendet skandinave socialiste tjera është më dobë. Që ka një lodhje e përgjithshme kjo. Atëherë Saliu që ka piramidë komplet. Do fillojmë me kaq. Kaq të fresh. Do fillojmë batuta. Milton Friedman e quante aksenet si atë batuta. Një nga dy ishujt socialistë të Anglisë. 30 minuta batutë do i lë. Po. Bëjë pyetjen. Ta bëj pyetjen ose Mësula, dole këmë sistemi korupcion. Pytja ime ishte, si do funksionojnë ndërmarjet spitalore, më vete, përsa kohë nuk gjenerojnë ato vetë të ardhura, pra si do funksionojnë ato vete për të rritësinë e shërbimit, dhe dyta, sa do jetë bugjeti i shëndetësis, pra për qeverinë e ashme, dhe që pjesë do mbuloni ju nga 800 milionshi, nga këj bugjet. Atëhere, unë përpo që të shpjegoj që institucionet shëndetësore shqiptare duhen reformuar, duke funksionuar nga ana ekonomike si ndërmarje dhe duke vënë në udhëheqjet e tyre qeverisjen klinike, që do të thotë kryemjeku. Dakor. To janë dy gjëra. Sigurisht duhet të bëhen. Po fillimisht është kjo një herë, sepse edhe ti trefishojmë parat, po të hedhin ato të sotmet, edhe po të hedhin ato të sotmet do shkojnë dëm. Shkojnë pari. Është saktë. Së dyti, faleminderit. Së dyti. Po kalon siguri me... Do të blejmë shërbimin shëndetësor, po i përgjim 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 edhe juve. Do të blejmë shërbimin shëndetësor në institucione shëndetësore, publike dhe jo publike. Dhe që të japim mundësi institucioneve shëndetësore publike të përballojnë konkurencën profesionale me investimin jo privat që në ndimon për plotësuar nevojët, do duhet gjatë kohës reformës të mbështesim me investime, sepse kanë munges në infrastrukturë, po sidomos munges të madhe në burime njërzore. Hapi i parë për të bërë të prekshme për qytetarët shqiptarë,
Këtë gjë të re është ajo që e shpjegoi Eglantina, nga janari i vitit të ardhshëm, çdo qytetar shqiptar mbi 40 vjeç do fillojë të shkojë një herë në vit pa para tek mjeku për të bërë një kontroll minimal. Pse? Ne besojmë se gjëja që është prishur më shumë në Shqipëri është thyer marrëdhënia njerëzore qytetar mjek. Dhe besojmë se janë tri figura të rëndësishme që janë rënuar në Shqipëri: mjeku, mësuesi dhe polici. Duam ta ringrejmë këtë marrëdhënie, sidomos 4 vjet e fundit. Duam ta ringrejmë këtë marrëdhënie dhe besojmë se duam ta edukojmë qytetarin shqiptar pa i kërkuar falë që mund ta fyejmë këtë, që të mësohet shkojë te mjeku një herë në vit dhe kur nuk është i smur. E dim që në vitin e parë mund të ketë një rritje të smundshmërisë që do të shtojë ca kosto, por eksperiencat botërore dhe hesapet tona të qytetarëve na tregojnë që pyetje konkrete. Duke na tregojnë që në vitin e 45 fillojnë ulen shumë kosto, po ti çka konkrete do të parandalimi dhe diagnostikimi i hershëm është arsyeja më e mirë. Ne kemi këto 10 vjet Rama Shkullaku që të madhe çka ka deklaruar qeveria angleze kardiovaskulare, Shkullaku kemi rritje shumë të madhe Rama Shkullaku diabetike dhe të smundjeve kancerogjene. Po, ndërkohë, spotet e zgjarsimi publik janë dy hallkat më të dobta. Atëherë, shiko, bëje, të lutem, ta mbyllim këtë temë se nuk ne e tham tonën. Po unë po dëgjoj atë. Ta e tham vetën. Se ka thënë akoma se ka mbaruar Beqi akoma. Mbaroi Beqi. Ka pjesë tjera shëndetësor me mbulim universal. Ata janë mas Gjermanisë, Anglinë ka lënë brapa, botën e zhvilluar në Angli. Ata janë mas Gjermanisë. Në Itali, në Spanjë, në Irlandë, në Kanada dhe në vendet e zhvilluara. Kushdo që na ndjek tani, kushdo kur të shkojë në shtëpi, mund të shohë në faqen e internetit të Bankës Botërore një raport të ri të paraqitur në datën 14 shkurt, ku Banka Botërore tregon se 22 vende në zhvillim, që do të thotë me zhvillim të ngjashëm apo të rrethonë tonin, po shkojnë drejt mbulimit universal në kujdesin shëndetësor. Spotet publicitare dhe kthehemi për pjesën e dytë. Jemi kthyer sërish në transmetim drejt për drejt në këtë emision prezantimi programit Partisë Socialiste përballë një paneli gazetarësh. Në fillim të emisionit bëra prezantimin, po i rikthehem sërish. Është kryetari i Partisë Socialiste zoti Edi Rama, i shoqëruar nga katër profesorë të Partisë Socialiste, zonja Eglantina Gjermeni, zoti Shkëlqim Cani, zoti Sajmir Tahiri, zoti Ilir Beqa përballë një paneli gazetarësh, ku shihen zoti Armand Shkullaku, zoti Henri Çili, zoti Mentor Nazarko, zoti Andi Tela. Kemi diskutuar në pjesën e parë kryesisht fokusuar tek rendi dhe problemet e asaj që quhet problemet e mirëqenies ose të problematikës ekonomike që çon edhe tek krimi dhe problemet e tjera dhe kemi ngecur në një pikë që lidhet me problemet e shëndetësisë. Arsimi dhe shëndetësia, arsimin akoma nuk e kemi prekur zoti Çili apo jo, po i shmangeni si temë duket. Po kthehemi tek shëndetësia. Shëndetësia, po të shef dhe pak skic zoti Rama. Unë kam vetëm dy konstatimet me dy fjali. Së pari në lidhje me shëndetësinë, unë absolutisht e pranoj që ka një vizion tjetër që personalisht nuk e ndaj fare dhe janë të dyja modelet, por një gjë është e vërtetë. Në qoftë se themi që ky sistem i pa arritur me sigurime në Shqipëri, sepse është sistem i reforme pa përfunduar, që nga 94 ka dështuar, ju propozoni një kthim para 94-s. Pavarësisht se i quni me fjalë tjera, propozon një kthim para vitit 94 ku 100% subvencionohej nga buxheti dhe ku për mendimin tim nuk kuptohej kush bënte çfarë dhe nuk mund të kuptohet kush bënte çfarë, sepse kjo kërkon një njerëz të ri në shëndetësi që unë nuk mendoj se është dhe ekziston më. Ndërkohë që mund ta bëni shumë thjesht si parti e majt. I paguani sigurimet 30% të popullsisë që është e varfër apo ose 40, çojeni sa doni atë margjin, po pjesën tjetër të sistemit lëreni. Çështja e shëndetësisë më duket regresi më i madh i rëndësishëm që ju mund t'i shkaktoni potencialisht qeverisjes së vendit nëse do të vinit. Dhe pas një kompleks, nëse në vendet zhvilluara ka sektorë që funksionojnë, si janë fjalët e mia, është libri i famshëm i Milton Friedman që quhen shëndetësinë, një nga dy ishujt socialistë të Anglisë së viteve 70. Nëse këtu është debat që ju shkon në një tjetër rrafsh, është një pikpamje krejtësisht tjetër për botën, se ju referuam Michel Rokarit, Michel Rokari për shumë të thoshte që Milton Friedman i duhet të shkojë në gjyqin kundër krimet për krime kundër njerëzimit, po këto janë çështje ideologjike. Shumë të mëdha për botën tonë të vogël, ne vërtet s'bëjmë fare fjalë për
të tila gjëra, ne bëjmë fjalë këtu për programin tonë. Programi hynë është ky, që sot në Shqipëri, ata që janë të varfër, ata që janë të pamundur, ata që janë më të kërcënuar edhe nga smundjet, duhet të sakrifikojnë deri gjithçka kanë vënë në jetë për të shkuar, për të kuruar. Ne kemi një qasje tjetër, i referohem një modeli që në po pse nuk e subvenciononin kartën këtyre zoti Rama dhe pjesën tjetër ta lini. Fundit në një studim të fundit të Global Health Systems, me që po i referohemi botës, e konsideron modelin angles, modelin më të suksesshëm në shëndetësi. Tani, këtu s'bëhet fjalë që ne i referohemi thjesht modelit angles, këtu bëhet fjalë që ne i referohemi një trendi, Beqja foli për raportin më të fundit të Bankës Botërore, ku vende në zhvillim i referohen këtij sistemi. Dhe shqiptarët e provuan dhe sot e dinë mirë se çheqin në derën e spitaleve. Oferta jonë është shumë e qartë. Ne do të ofrojmë shëndetësi falas sipas nevojës për të gjithë. Këtë do ta bëjmë me një skem shumë të qartë financimi dhe absolutisht do të dalim në krye nëpërmjet asaj që ka secili drejtën e vet ta konsiderojë të pamundur Shqipëri, ndërtimin e një shteti i cili të jetë funksional dhe i cili të bëjë të paktën atë që bëhet në Kosovë, 50 shtet. Atë që në derën e spitalit njerëzit marrin shërbimin që ju takon. Kaq mund të ketë kundërshti, patjetër do ketë kundërshti, por ne s'kemi ardhur për debat me një parti tjetër, ne kemi ardhur për paraqitje programin ton. Pyetjet u bën, përgjigjet tona janë këto, shqiptarët do zgjedhin rënimin e mëtejshëm me këta, apo një sistem shëndetësor të ngritur mbi këtë princip, që kujdesi shëndetësor nuk është madh, është një drejt, i ofrohet gjithëve si pas nevojës. Shoqëria e garanton në përmjet shtetit. Kaq. Po kush e garanton, falë, zotë Rama, kush e garanton atë individin që shkon në spital që prap mjeku nuk do t'i kërkoj 300 euro, 400 euro, 500 euro, apo 1000 euro? Kjo është një bisedë pa fund. Por po jo se ky shteti do ketë rrok të vogël, është një bisedë pa fund. Por principi është shumë i thjeshtë dhe është një princip që funksionon, sepse po ja u përsëris për 30 herë që përderisa vende në zhvillim apo jo tërësi zhvilluara si Shqipëria i referohen këtij sistemi dhe përderisa adoptimi këtij sistemi ul korrupsionin, kjo është e provuar, do me thënë që principi funksionon. Çfarë funksionon? Në qoftë se sot shqiptari i shkret shkon atje dhe mjeku e shef nga duart, nesër shqiptari do të shkoj atje dhe do ta di që për të është paguar. Është paguar. Do ta përçaktoj. Kështu që, sepse le ta marrim ndryshe. Nëse një i siguruar, ë, shkon në tek mjeku sot, e ka më të lehtë apo jo? E ka shumë më të lehtë. Sepse e ka paguar një pjesë. Sidomos në një spital privat. Konsiderosh. Sidomos në një spital publik, se spitalin privat e paguan nga xhepi. Atëre, sigurime private shëndetësore përgjithsisht të mira. Tani, po, mendoj që pati një konfuzion me platformën e emisionit. Besoj që erdhëm në pozicionet e duhura, të vazhdojmë bisedën për publikun, pyetjet, përgjigjet. Ka pyetje tjetra për shëndetësinë? Që ne të arrinim sot të bindim Çilin për këtë sistem, do të thotë fitojmë 100% votave, 100% votave s'do fitojmë, se vota Çilit nuk do votojë për ne. Kjo dihet. Ne për ne do votojmë. Se paraqykoni ata, po se paraqykoni votën e Zotit Çilit është me Friedman, ka çështje tjetër normal. Ai është e ka shprehur, deklaruar, është kundër. Çili ka modelin e Kilit. Çili është gati që Çili është gati të vdesi në një spital si ky, boll që të respektohet principi i Friedmanit që kush ta haj ta haj. Ne kemi ndryshe. Po nuk jam gati të gënjej siç më gënjen ju se as nuk keni për ta bërë dot atë, as nuk është e mundur, as keni ku të gjeni lekët. Sa do jetë buxheti? As nuk keni do të hiqni ato lekë nga diku tjetër, nuk do mjaftojnë. S'kan shifrë fëzi. Po, shifra. Sa do jetë buxheti? Sa do kushtoj? Unë atë që sa do kushtoj. Sa qeverin tuaj zotë Rama? Ka beqa përgjigje. Sa ku do jenë burimet e financimit? Jo, burimet e financimit intereson sa do jetë buxheti. Tani, nëse ky është një debat vetëm për shëndetësinë. Jo, e mbyllim vetëm kjo. Sa është? Shikoj që sa do jetë buxheti. Që të vim tek buxheti, po. Duhet të rikthehem asaj që thash. Reformim institucionesh shëndetësore, përcaktim protokolli mjekimi. Është i përcaktuar. Jo, nuk është i përcaktuar. Kam përcaktuar. Ka një ditë që është përcaktuar. Pastaj do bëhet buxheti. Po nuk zbatohet më zotëri. Është tjetër gjë pra. Sigurisht pra tashti. Po si do të bëhet përcaktuar? Shqipëria, ore, Shqipëria në ligje është në BE prej vitesh. Po flasim për realitetin. Do bëjmë buxhetin. E dyta,
Masi është kjo që themi, vim tek kostimi atyre gjërave. Se edhe nëse është bërë pastaj del buxheti. Po sigurisht edhe kostot kanë dalë, më qen. Po kë kosto me atë që doli skeda e Kuçovës, 4 ditë spitali, 120 litra, një depozit 800 milionë si paga shumë. Atë skedën 1 miliard, ja çojmë 1 miliard. Atë skedën e spitalit Kuçovës me drejtor të LSI-s, sigurisht që do i dali me ato shifra. Ne po flasim për sistemin që ju mendoni të bëni. Dhe në një sistem të tillë, të varfrit, s'kan para, sigurisht, dhe do shkojnë të dera spitali, se s'kan ku ta përplasin kopën. Do bësh pyetje apo po jep opinion, se nuk e kuptoj këtë. Mund ta jap opinion, mund bëj të konstatim. Dakor. Shtresa e mesme do shtrydhë kushtimet dhe do paguaj për shëndetin sigurisht. Ata të pasurit nuk kanë nevojë të përplasin kokën të ky lloj spitali. Ky spital do marrë nga buxheti i shtetit pjesën e tij dhe që sotoja që kemi këtu. Jo, do marrë nga buxheti i shtetit. Këtë s'ke kuptuar. S'ke kuptuar. Këtë s'ke kuptuar, që po. Po mi pra do të thonë rikë buxheti, nuk e vazhdojmë këtë bisedë. Po një sekondë se pavarësisht se e quan shërbimi shëndetësor, shërbimi është një marrë pjesë spitalit nga buxheti. Po lekët tonë janë ata gjithë. Ku do marrë? Ku do marrë? Do provoj faturën dhe do ja çoj faturën shërbimit shëndetësor kombëtar. Jo, më ka shumë rëndësi dhe ky është ndryshimi. Po do marrë 5 lekë ndryshimi vitit. Do marrë 5 lekë në fillim vitit, pavarësisht se më fare. Jo, më do marrë asnjë lekë. Do ja shkarkosh faturën. Jo, më do marrë asnjë lekë në fillim vitit. Po do ti marrë në fund vitit me faturën. Jo, më kur do ofroj shërbimin më zotri. Shiko, kjo është bisedë. Mos e ngatroni ande. Do bëheni privat, mos e do bëni spitali. Shiko, unë them ta vazhdojmë këtë bisedë mbas 4 vjetësh. Mbas 4 vjetësh do të vihet në provë. Ka skomplikuar sa e kanë bërë tani. Do vihet në provë skema jonë. Dhe pastaj do të vlerësojmë e bëm apo nuk e bëm. Po që ne të vim të tregojmë programin dhe tash i dëgjojmë Çilin që thotë, po pse se bëni kështu? Ky është mohabet pa lidhje. Ky është programi yt, kjo është skema jon, kjo është rruga jon. Dhe këtu jemi qartazi të ndar me skemën e tyre. Po të ikim. Kujt i pëlqen skema e tyre e voton. Është mbrapa zoti Rama. Kujt i pëlqen skema e tyre e voton. Kujt i pëlqen skema jon e voton. Një më mirë, dakor, po. Është kthim mbrapa në atë që kishim. Adoptimin e çka kishim? Adoptimin e shërbimit, ashtu i bëjmë. Adoptimin e sistemit me mbulim universal, dakor? Para 94-s. Të cilin e po e adoptojnë, po e përsërisin prapë për ata që nuk e dinë. Po e përsërisin, po e adoptojnë shumë vende. Kush? Të thua për ditë. E quan për ditë thua këtë dhe të gjithë e dëgjojnë sigurisht. Po, po çfarë? Kjo ka nevojë për shpjegime, për detaje. Po ta japim shumë përgjësi, të gjithë kanë dëgjuar për ditë. Buxheti gjysore këtu po themi paratë. Do marri spitali një buxhet. Jo, pra do marri buxhet spitali. Jo spitali, instituti. Do rikursoj. Nuk ka rëndësi, po do japi spitali. Nuk ka shumë rëndësi se është gjë ndryshe. Do jepet buxhet në fillim vitit, po mbi bazën e shërbimit që sot në Shqipëri. Do centralizojnë vllaz. Edhe me vulën e qendrës kontrolli të barnave. Si e tusi apo gjithë? Si një bar për tensionin shitet në Shqipëri markë italiane 3 herë më shumë se në Itali. Mund të tregoj tabelën sa më shumë kushtojnë në Pogradec barnat e importuara në krahasim me strugën. Po. Dhe po flasim për gjëra legale. E pra po. Kjo tu pra ka nevojë, kjo ka nevojë të shosh monopolet. Tu pra edhe reforma. Edhe qendrën e barnave. Kaq tu pra shosh kjo. Kjo është reformë. Po nuk është asgjë tjetër. Kjo është reformë. Kjo është thjesht ishte bërë. Luftosh korrupsioni nuk është reformë. Jo, më jo, nuk është bërë korrupsioni. Është reformë, jo. Pulla o zotri, pulla e dal nga institucioni shtetëror nuk është korrupsion. Po çlidhje ka me sistem. Çlidhje ka me shërbimin, pulla të ilaçet. Ose si ka sepse ilaçet në atë 800 milionë shin zën 200 milion dollar. Për shembull. Njerëzit do paguajnë përsi për ilaçet, do të thotë. Po jo 200 milion më zotri, këtë po themi. Po fuqe kostot. Zoti Cani do merremi prezantimin e pikës tjetër apo ka dhe arsimin? Po. Arsimin. Me që zonja Gjermenjë foli për atë... Shqipë nga zoti Rama për arsimin se kam e mbulon vetë. Analfabetizmin, po. Fillimisht me zonjën Gjermenjë dhe shpresoj që duke qenë dhe themi kolege, do shta personi vetëm që mu të meresha vesh. Kësha një pyetje, ju krasoni ose situash potenconi klasifikimin e fundit të PISA-s. A keni dhjeni që është bërë një klasifikim i vitit 2002 dhe që treguesit e 2009-ës janë në përmirësim krahasim ato 2002-shit. A ke dhjeni që është edhe ka një... 2002 për Shqiprin? Po, po. Viti 2002 me metodën e viti 2009, po. Testi PISA në Shqipëria është përfshirë në testin PISA për herë të parë në 2005. Po, mirë në 2005, pra një herë... Futëm sajtë, po, dhe shë, e për të shi, mos dërto një gjëm një grehim e i gjëtë pasak. Mirë pra, edhe një tjetër para ardhës. Shumë tjetra, gjitha me pasak të sitë, e kave. Ato janë kolaj. Spari jere kisha gjitha të sakta, testin para. Po, jo pra, testi PISA në Shqipëria, është përri për herë të parë. Pyetje në qofë se e diti. Një zonjë kemi të japin drejt e fjallë. Keni dhjeni për një test para këti, dhe treguesit janë degradim apo janë përmirësim? Nuk lë njëri.
kaq e thjeshtë. Çfarë degradime? Banka Botërore thotë 57% e 15 vjeçarëve janë analfabet funksional. Çfarë diskutojmë këtu, testi i parë, testi i dytë? Po ka qenë 70. Instati nuk jep këtë shifër vetëm, ha. Instati nuk jep këtë shifër. Të gjithë treguesit janë ti treguesi janë përmirësim. Analfabet funksional. Se së mati instati këtë. Instati analfabetizmin e nxjerr termi 15% e nxjerr Usaidi. Analfabeti funksional është Bankës Botërore, është jo i Pizës. Analfabet funksional janë njerëzit që shkojnë në shkollë, 15 vjeçarët që kanë bërë shkollën, prezumohet që i kanë mësuar të gjitha, dhe në fund nuk përdorin dot as shkrimin, as këndimin, në funksion të punës tyre. Kjo është analfabetizmi funksional. Dhe ne kemi 57% analfabet funksional sot. Dhe nuk është e vërtet që kanë qënë 80% dje. Dakord, sepse kemi ardhur nga një vënd që e kishtë analfabetizmin zero, dhe ka filluar në rritja, dhe nuk ka mundësi të ketë qënë 7%. Pa e shënë në tjetër, pa e shënë vizën të shkrim e këndim, të shkruash emrin. A i nuk ka... A i nuk ka... A i funksionali, që po diskutojmë, po të them që nuk ka egzistuar fare. Ka qenë 70%, po mirë për dakord. A i të regues në vidin në klasifikimi për arës. Tani, ku do dalim të arsimi? Kemi në i pytje konkret? Po, kam i pytje. Një pytje e përgjithshme dhe pasaj për universitetet, zoti Rama. Si shpjegohet që gjatë këtyre 8 vjetëve, mësuesit kanë qenë më të motivuar, pagat janë më të larta, aksesi informacion është rritur, etj, etj, dhe cilësia ka rënë. Duket kontradiktore. Së pari, së dyti, kisha një gjë që ndoshta edhe kam, po them, është i vetmi rast që dal nga pozicioni gazetarit për fajësim sektorit. Gjë diçka që më shqetëson për interesin publik. Gjatë gjithë diskutimit tuaj në për kudo në për Shqipëri, flisni në 85% kohës për çështjen e universiteteve private dhe ndoshta në 15% kohës pa ju rënë hak për universitetet publike, pronari të cilëve virtual, potencialisht jeni ju, përgjegjës jeni ju, dhe që janë përgjegjësi direkte e qeverisë dhe janë, si thua, para tona. Ndërkohë që sigurisht ka një problem ke sektori privat për rritjen e cilësisë së tyre, por gjithsesi është shumë pak krahasimet të rënë, është më pak se 15%, dhe në fundit është një marrëdhënie, të themi, që menaxhohet ose monitorohet ditë për ditë nga mijëra njerëz nëpërmjet kontratave. Kurse për universitetin publik, që është harxhon taksat tona, flisim jashtëzakonisht pak. Çfarë të them tani? Them që komplimentin më të madh për programin e Partisë Socialiste, për universitetin e ka marrë nga Henri Çili, dhe sot tani, me që ka kamera, duhet i përgjigjem një pytje që nuk e dija e beson, por qënë si ka. Fakti është që un, jam absolutisht besoj i vetmi ndër ata që janë në përgjegjësin publike të përfaqësimit politik, që e kam konsideruar dhe e konsideroj reformën në arsimin e lartë, një reformë totale dhe jo një reformë që e she publikun si të nënës dhe privatin si të njerëkës. E para, e dyta, kam nënvizuar që në sistemin arsimor universitar jemi në kushtet e një piramide. Dhe kur flas për piramid, nuk flas vetëm për privatin, po flas edhe për publikun. Që do të thotë thithje parash nga xhepat e shqiptarëve, qoftë nëpërmjet buxhetit, qoftë nëpërmjet individëve dhe kthim i këtij investimi kolosal prindrish dhe studentësh në një shumatore të pa ndodhur në asnjë vend në Europë, diplomash që s'kan asnjë vlerë. Dhe në gjithë kontaktet e mia me universitetin, kam konstatuar që të gjithë pedagogët serioz, të gjithë ata që shkojnë në universitet për pasion dhe jo vetëm për rrogën, ndjehen në kushte mizerable. Një pedagog në Universitetin e Vlorës më tha, çdo fjalë është e tepërt. Ne nuk bëjmë leksione, ne bëjmë mitingje. Dy mitingje në ditë me turne, sepse mbi ngarkesa është e tillë që është e kotë të flasësh për leksione. Dhe ne e kemi thënë dhe do ta bëjmë që sistemi
universitar duhet futet i gjithë në një proces akreditimi. Pa dallim, publik-privat. Unë absolutisht nuk jam dhe ne nuk jemi kundër arsimit privat. Ne nuk jemi absolutisht për trajtimin diskriminues të arsimit privat. Ne jemi për standarde. Dhe ne e konsiderojmë arsimin privat një generator të një konkurrence që duhet ta stimuloj edhe publikun. Dhe jo publikun një organizëm që duhet marri pa kushte dhe privatin një organizëm që duhet fitoj me çdo kusht. Dhe në këtë aspekt, unë i siguroj të gjithë studentët dhe të gjithë prindërit e këtij vendi që nga procesi i akreditimit do të çmontohet gjithë baza e kësaj piramide ku investimet hidhen në erë. Sepse prindrit nisen për të çuar fëmijën në shkollë dhe nuk kanë asnjë sistem referimi. Ndërkohë që sistemi i akreditimit do të japë sistem referimi, do thotë do ta çojë fëmijën në këtë universitet dhe bazuar tek vlerësimi di çfarë do marr. Dhe këtë di çfarë do marr unë, por di edhe tregu se çfarë do marri. Dhe edhe vetë tregu dhe vetë sipërmarrja do ta vlerësoj pastaj diplomën në bazë të akreditimit dhe do thotë ka ardhur nga ky universitet. Në këtë universitet reputacioni në bazë të akreditimit është që mund të merren inxhinierët e punson po. Naftës, po them kot. Ose mund të merren inxhinierët mekanik, ose mund të merren ekonomistët, ose mund të merren ku diun se kush tjetër. Ndërkohë që sot jemi në kushte komplet anarkie. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për kohë, sa kohë është harxhuar për këtë, unë se kam ndar asnjëherë, me të thënë drejtën dhe për këtë jam kritikuar më shumë nga pjesa publike, që pse nuk e ndaj. Nuk e ndaj sepse mendoj që në radh të parë ne duhet të bëjmë dakord për një gjë, garantimi i standardeve. Dhe nëse standardet i garanton publiku apo privati, kjo pak rëndësi ka të garantohen standardet dhe rregullat që investimin e prindërve ta kthejnë në një investim që fëmia përfiton dhe shkon përpara me diplomën që ka dhe me vlerësimin që ka nga mbrapa. Ajo Vlera. Nazarko. Vlera. Apo vetëm po. Ajo Vlera, Vlera diplomos besoj se është e ndjeshme, duhet jetë e ndjeshme në shtet, sepse privati rregullon vetë gjërat dhe e di se kush universitet ka vlerë dhe kush mund të renditet. Ka disa kritere të tjera konkurimi. Në shtet është thelbësore që të ketë diploma universitetit vlerë, sepse aty abuzohet. Jo, jo. Jo, kur kur merr me këtë kritikizmin, pa diskutim pra, po ka më shumë vlerë pa diskutim për shtetin, sepse privati edhe sot i ka strukturat për të gjetur kandidatin më të mirë. Absolutisht vërtet. Është vërtet. Ky është roli i shtetit. Unë kam të shqetësim. Raportohet që në farmaceutik dhe në stomatologji, ku ka patur prezencë masive të arsimit të lartë jo publik, provimin e shtetit se ka marrë më shumë se gjysma, kjo është mbrojtja e investimeve të familjes. Sigurisht, fëmia i riu apo prindi e zgjedh vetë atë për farmacist, po dersa paguan dhe në mbas 4 vjetësh, më shumë se gjysma, s'ka lënë provimin e shtetit, është investim dhe ta fillosh jetën me këtë deficit, nuk është pak. Unë dua të them diçka për atë që tha Çili për mësuesin. E prezantove Çili sikur mësuesi ka qenë i lumtur këto 8 vjet. Dhe fole më lumtur se më parë. Po, atëherë unë do të kërkoj regjistrin më ndihmoj pak me a ka çuar në shtëpi më shumë harxhe dhe për të jetuar me rrugën rrugën që ka marr, ishte tabela një moment kur folët ju, po ndërkohë Çili sot për të filluar punë si mësues duhet paguash 4000 euro në qytet dhe 5000 euro në qytet dhe 4000 euro në fshat. Kjo është shumë e shëmtuar. Nga Shkodra në Vlorë. Të lutem tashti. E ka bërë këtë profesion të kërkuar. Shive pak atë lutem. Ka qenë është shumë e shëmtuar. Jo, shive pak atë lutem. Dhe duhet dënohet. Ajo paga e rritur është tregues që shiko çfarë i ka sjellë. Është bërë një presion i vlerësuar. Nuk është lumturi, nuk është lumturi. Shikoj atë atje. Kto mund të jetë tregues? Sa kushton buka në krahasim me 2005-ën? Sa kushton sheqeri? Sa kushton vaji? Sa kushton orizi? Sa kushton energjia elektrike? Dhe praktikisht u rrit paga, u hoq paga e 13. Sot taksa e 6 i merr më shumë se një pagë mujore, atëherë i merrte çrregun e një pagë mujore. Pra po ta shohim në global, mësuesi sot nuk jeton më mirë me pagën që merr sot se në 2005-ën, dhe ndërkohë është i detyruar të paguaj për të marrë vendin e punës dhe është parë se çfarë ka psuar politikisht këto 4 vjet në fushat. Shtoj diçka unë, se më të rogjë ajo që është bërë shumë i kërkuar si profesion dhe prandaj paguhet shumë para. Tani, nëse një dikush detyrohet të paguaj 4.000-5.000 euro dhe
rastësia do që ishim nga vendi i Enerit ku një vajzë u çua në këmbë me kamera, me emër, me mbiemër, tregoi historinë e saj, e shkëlqyer në universitet, mbaruar me master, bërë dhe stazhin pa para një vit, siç është ligji, dhe në ditën kur i vjen momenti për të marrë urdhrin për të futur në punë si mësuese, i thuhet 5000 euro plus dhe 100 vota për PD-n. Tani, po i heqim këtë pjesë 100 vota për PD-n, se kjo është fushat. Do të thotë pjesë duhet vërtetuar se kush mund ta ka thënë media, ka thënë me katash, çka rëndsi. Tani dhe un po ju them gjë. Në të gjitha këndet e fjalës që un kam bërë, në gjithë Shqipërinë. Freshit ishte. Gjëja që më ka bërë më shumë përshtypje ka qenë kudo vajza e djem që marrin mikrofonin dhe tregojnë që kanë mbaruar universitetin për mësuesi, dëshmojnë dhe i kam ndjekur pas disa për ta vërtetuar, dëshmojnë që kanë mbaruar me rezultate shumë të mira dhe që pengesa e tyre për të hyrë dhe për të bërë për dhënë mësim është paraja, është kjo kuota fikse që do të paguajë mijëra euro. Duhet faktuar këtë. Dhe ndërkohë pjesa tjetër që vjen është ajo që vjen si pasojë te fëmijët pastaj, sepse kur ai mësuesi paguan 5000 euro për të futur në shkollë, fillojnë pastaj ato mësimet e detyruara mbas dite, që duhet shkosh ke mësuesi mbas dite në shtëpi që të paguash lekët, se ndryshe nuk bëhen detyrat. Edhe një histori e tërë që vjen nga një sistem i shkatruar. Ky është sistemi i shkatruar arsimor në Shqipëri. Nuk është sistem ky. Ajo që do bëjmë ne dhe ndërhyra se shumë e rëndësishme është që t'ju jap një shembull se si gjërat do ndryshojnë. Se këtu normal ka shumë vite zhgënjime dhe ka shumë vite dështime, sa që edhe cinizmi dhe skepticizmi, sa do që mua mund mos vi mirë në një moment, është legjitim. Por ama, po ju them si do ndryshoj, që të bëjmë mësuesin më të përgjegjshëm, që të rrisim autoritetin, që të krijojmë më shumë garanci për cilësi, duhet t'ia heqim partisë nga duart apo jo. Kjo është logjika, se ne nuk kemi më të mirë apo më të këqij. Ne thjesht kemi një program më të mirë dhe jemi më të zot të ndërtojmë një sistem. Është sistemi që duhet ta garantoj fakti që është Edi Rama burri i mirë. Dhe ne po ju them kaq. Do të t'i bëjmë një thirrje prindërve për të ndërtuar, siç ka i komunitet nxënësish, ka dhe i komunitet prindërish çdo shkollë, për ndërtuar asamblenë e prindërve, për të përcaktuar përfaqësuesit e tyre dhe përfaqësia e prindërve bashkë me përfaqësinë e shtetit, qeveri kombëtare, qeveri vendore, do të bëj rekrutimin në punë mësuesve. Pra, qofse prindi i atij komuniteti, ti emëroj popullin. Qofse prindi i atij komuniteti, si në Angli, qofse prindi i atij komuniteti nuk pranon që mësues ky person që vjen këtu përpara, të jetë mësuesi i fëmijëve të atij komuniteti me mandatin që ka komuniteti, mësuesi nuk pranohet në shkollë. Kjo që nga se reforma Ramizalis, që gjithë të drejtorë, po të vënë katër ai edhe një herë tjetër, shumë stëzoni, nuk është personal. Unë një opinion dhe stëzoni më unë, do të bëj shumë keq. Për çfarë bie shumë keq për gjë ndi? Prindi për po të ketë vënë katër gjithë perëndimin. E di për çfarë vjen. Ai nga inati se e di për çfarë vjen keq. Bie shumë keq se e gjithë kundështia i referohet në Verogjës. Ndërkohë që këto që po flasim ne, janë zgjidhje anglo-amerikane. Ramizalin, këto janë zgjidhje anglo-amerikane. Nuk janë... Rreziku dhe Ramizalin anglo-amerikan pësaj. Rreziku anglo-amerikan. Prapambetja në zhvillime, në lidhje me njohurinë për zhvillimet, nuk është argument. Unë po ju them, përfshirja e prindërve do tjetë fundamentale në betejën tonë për shpëtuar shkollën dhe për shpëtuar nxënësit nga kjo mësuesi e degraduar deri aty ku stuhet. Kemi parë qindra raste, mijëra raste, njerëzish që japin mësim dhe për një gjë dhe nuk janë fare për atë gjë. Demokracia masave quhet. Nuk janë fare për atë gjë. Kjo nuk është e masave, kjo është partia, pjesëmarrja e prindërve në procesin e mësim marrjes së fëmijëve dhe aleanca qeveri, prindër, mësues, do të jetë aleanca që do të shpëtojë shkollën. Kaq po ju them. Pastaj sot në kontet amerikane, me gjithë superçën Europa Çipit, në Europa Komuniste,
ndodh në kontet amerikane. Shumë pjesë e Europës, po më duket shumë mirë. Po thuaj për universitetet private në fakt ngonaj diskriminimit, në kuptimin që nuk mund t'i kategorizosh gjithë universitetet private. Kur e kam bërë? Po, do të them tani jam në konflikt total, do të thënë jo interesi, po jam në konflikt total me këtë marrëdhënien e studios tu. Po, sa për djeni, dhe nuk, nuk jam total të në për të që do them. Dakor. Jam total të që do them, se nuk mund t'i bëj reklam as kujt, dhe se bëj për reklam, me Henry Chilin nuk bashkojmë as në botën tjetër për pikpamje se si duhet ndërtohet shteti, por ama, në Universitetin Europian, kam shkuar dhe shkoj me shumë respekt për atë punë që bën Universiteti Evropian. Dakor. Tani e bën ai një punë mirë, pavarësisht se s'di bëj pyetje. Unë bëj dakor. Doja thoj, diçka ashtu. Unë nuk kam bërë diskriminim për asaj. Nuk e sigurisht që sigurisht sa ban çose apo mos. A mund ta mbaroj? Ti ke për komplementim. Mund ta mbaroj. Dakor, patjetër. Ka një problem të madh me inflacionin. Qartë. Ekstrem të universitetit. Pikë këtë doja të prek. Skrambosim. Juve që mund të vlerësoj si të ligjshëm atë shqetësimin tuaj për këtë investim të gabuar të familjeve në institucione të rrejshme etj etj ose inflacion e diploma. Por në ndërkohë pala tjetër, duke përpikur të mbroj këtë model ekzistues, thidh votat e ata që kanë marrë këtë diplomë të sistemit 3-vjeçar, të masterit, edhe doktoraturë etj etj. Juve na ofroni një alternativë, çfarë do bëhet me këta? Se kam frikë se me ata që kanë marrë këto diploma, çfarë do i bëni? Do i fusin në riprovime, çfarë? Ata që kanë marrë diplomat fusin në riprovim. Ata që kanë marrë në këto universitete që ju i kontestoni. Kemi ne punë fare, ne nuk do marrim në riprovim ata që kanë marrë diploma. S'kem punë me ata. Ne do të vazhdojmë me universitetin aktualisht. Kush e ka marrë diplomën është viktimë e sistemit që ndërtoi pyetje. Ky lodhuri. Po ne do vazhdojmë punën për të ndërtuar sistem. Shkollaku është çdo të bëjmë natyrë që marr diplomë. Pyetje shkurtër, akreditimin, okay, do të gjeni. Akreditimin me agjencinë ndërkombëtare. Kur mendoni ta filloni? Me agjencinë ndërkombëtare. Po, e di, do kam parasysh. Në shtator, në 23 qershor do fitojmë zgjedhjet, në shtator do ndërtojmë qeverinë dhe se fillon shkolla. Dhe në procesi akreditimit në atë parë do i përgatitje dhe në këtë pikë besoj jemi dakord që do i përgatitje, do të fillojmë njëherë punën për ta ndërtuar si proces, duke përcaktuar dhe trupën që do e bëj. Ideja është agjenci ndërkombëtare e akreditimit, jo, që mos ketë kushuri, mos ketë parti, mos votoj Shqipëri, mos votoj Shqipëri. A ka bërë Kosovë? Po, prapë më përpara. Ka bërë patjetër. Jo, po ata e bën, po ju s'e bëni dot, të po them. Ja, ne nuk e bëjmë dot, se ne nuk jemi shqiptar. Jo, ne nuk jemi shqiptar. Nuk e bëjmë dot, ne vazhdojmë se ju mban pen. Sistemi që na mban peng ne. Pra parsimin partive. Do të thonë që në Shqipëri asgjë nuk do ndryshoj asnjëherë. Por sa kohë janë, sepse sa kohë janë një lloj. Asgjë nuk do ndryshoj asnjëherë se jemi një lloj. Po, jemi një lloj, si ata që kanë 8 vjet që qeverisim, si ne që jemi në opozitë. Si ata që kanë 8 vjet dhe sot kanë këtë bilanc katastrofik, si ne që kemi një program për të rilindur Shqipërinë. Kemi një lloj. Program kanë ata ose? Kemi një lloj. Ata nuk kanë program. Ai është program. Ai është pamflet. Se zbatojnë. Se kanë program, nuk e kanë program. Çfarë? Program çfarë që të thuash që do t'i çoj ujit gjithë? Ku e ke ujin? Ku e ke ujin bra? Po pra këtë po them, kanë program po zbatojnë. Një lloj si ju. Ndërsa jo, ndërsa ne po them, nuk e kemi pamflet elektoral, e kemi instrument qeverisës. Ju personalisht nuk i qëndroni. Zoti Cani, ja, të bëj prezantimin. Se doni kemi pyetje për arsimin që mos kupton. Po. Meqense u tha që vërtet janë kualifikuar mësuesit më shumë, ndërkohë që cilësia ka rënë. Qofse ka fush. Është rritur edhe sipas kësaj të pizës. Unë të mbroja. Është e vitit 2003 dhe të gjithë tregusit janë përmirësim. Uroj të ishte kështu. Jo, është e vërtetë. Uroj. Megjithatë, të jemi të ndërgjegjshëm edhe realist kur flasim. Jo vetëm ato dënat, edhe UNICEF-i dhe Banka Botërore dhe USAID-i nuk mund të sajojnë këto dënë. Po nëse ka një fush ku është gabuar së tepërmi është fusha e arsimit. Janë bërë reforma të cilave e para nuk i është shkuar deri në fund, e dyta asnjëherë nuk është bërë një analizë qoftë kjo për maturën shtetërore, qa ka ecur mirë, qëfarë nuk ka funksionuar, qoftë kjo për alter tekstin, dhe gjitha këto i vuajnë pasojat fëmijëta. Kështu që ne folëm tani për shëndetësinë dhe thamë që është sfida dhe përgjegjësia më e madhe, po unë personalisht edhe profesionalisht mendoj që në qoftë se duam të bëjmë një gjë rënjësore dhe qëndrushme, duhet të bëjmë një reformë të në arsim, që të bëjmë vërtet arsim cilësor, duke filluar nga parashkollori, edhe patjetër dhe reformën e universiteteve dhe arsimit lartë.
Kështu që unë nuk mendoj që jemi në situatën që mësuesi jo. Unë nuk mendoj kështu. Megjithatë do doja që këtë skepticizmin tuaj në fakt për programin ta kishit për realitetin më shumë. Ta kishit më shumë për realitetin. Ka krijuar tekst alternative, liberalizimin universitetëve ka qenë një sukses. Preku maturën shtetërore, ne konstatojmë që në arsim brenda 8 vjeçit ka ndodhur katastrofa më e madhe. Sepse nga 2009 në 2013, ministri aktual, këshilltar për arsimin i kryeministit aktual, 2005-2009, zhbëri çdo reformë të bërë në kohën e ministrit Gjendës Pollut 2005-2009. Po dua të them te diçka që pse ne nuk pranojmë që zgjidhja e artë është çili. Më dëgjot lutem sepse të tjera i bëj avancoj gjithë. Dëgjot lutem, sepse po flas. Matura vazhdon, alterteksti vazhdon. Jo, matura shëndetore s'ka më në Shqipëri, është thënë. Ka akreditimin e universiteteve vazhdon. Do më thënë. Ka ndështuar. Kush është problemi pse ne nuk pranojmë që zgjidhja ideale është tregu? Po marrim shembullin në Shqipëri. A është përcaktuar këto 8 vjet energjetika si një super sektor për qeverisjen aktuale? Një student në universitet në shkollë të lartë jo publike nuk ka sot për 340 hece që kanë marrë licenca për të ndërtuar. Në punën time si sekretar programi, kam konstatuar që nuk kam arritur të takoj një njeri të aftë në bujqësi, energjetik dhe naft, që ne i kemi prioritetin program më të ri se 40 vjeç. Fusha me prioritet, super investime, prandaj ne nuk mund të pranojmë që zgjidhja është tregu. Dhe që nuk është 4 vjetë. Sepse, praktikisht, po flasim për qeverisjen aktuale, unë shkullak nuk merem as me 2005-ën, as me 91-ën, as me 38-ën. Po flas, marë përsi për 2017-ën. Se mund të kesh takuar dhe njërës të gabuar. Jo, po problemi është që 360 licenca janë dhëmë të 8 vjetë shkullak. Fakti që ti s'ke gjetur njëri për bujësin, edhe për të nuk do thotë nuk do thotë. Nën 20 vjetë, po them, nën 20 vjetë. A pas ka shpjegim? Ka një shpjegim se s'ka. Ka një shpjegim. Ka një shpjegim se nuk ka. Për shkak të shtetit dhe për shkak sektorit publik. Në detaj, mos hymë shumë detaje se unë basë. Për mua, ka pasur dy pabesit më dha që do të shënojnë historinë e këti vëndi. Më e madhja nuk diskutohet që janë piramidat ato të sudes, që u shpik ndërtimi i kapitalizmit pa punë. Dhe shteti u bë garanti i kriimit të fitimit pa punë. Dhe ju tha njerëzve, ka një skem për ta bërë Shqipërinë Zvicër pa punë. Qoni legët të kjo, edhe rini në kafe, dhe ajo, në fund të javës, një i bën tre. Hynë gjithë shqiptarët në atë marzi, me garancinë e shtetit, shitën qa kishin e idim si mbaroj historia. Pabesi shtetërore si kjo, është spektakulare se ka skema nga këto që i bëjnë privatët e që i shpëtojnë, po që tjetër organizuar. Dhe për mua e dyta, që në goditje dhe në pasoja është simetrike, pavarësisht se në natyrë të ndryshme, është kjo që ju bë të rinjve, duke mos pas asnjë ide dhe asnjë vullnet për përballuar me papunësinë rinore, që u bë, ju tha të gjithë shkojnë në universitet. Ndërkohë që gjithë bota ka dy rrugë, nuk ka një. Ka universitetin, ka zanatin. Dhe i thot të rihut, dhe i thot familjes mbrapa, se është familja mbrapa që financon. Kush është i zoti, kush e meriton, kush ka vullnet dhe shirë, shko në universitet. Kush nuk i ka këto, dhe ka një zotësi tjetër, dhe ka një vullnet tjetër, dhe ka i dëshirë tjetër, urdhëro zanatin. Dhe ne sot, jemi një vënd, i katandisur, në një pik ku forca jon e punës është komplet e pa kualifikuar. Beqja soli shëmbullin e investime në energji. Bëhen investime në energji, ato që bëhen, vjen puna që kompania që bën investimin, detyrohet hapi dhe i kurs që të trajnoj njerës se s'ka. Ne kemi humbur gjithë teknikën e mesme nën moshën 40 vjeç, e kemi humbur komplet. Po si kemi pas as njerëz zoti Ramas. Një minutë, një minutë. Po kanë qenë me kshumur me torno, me ato oficina. Të lutem, të lutem, të lutem. Ato ne kemi humbur, të lutem. Po ç'është kjo profesion? Të lutem, të lutem. Pas asnjëherë, jo, kemi humbur. O Çili, o, të lutem. Ne kemi humbur teknikun e mesëm në bujqësi dhe në blegtori. Shko në të gjithë fshatrat e Shqipërisë, zot teknik, dhe pyet
këtë e zbuloj dhe Saliu në fund, thamë, kanë dhe një ide geniale dhe arsim profesional dhe për arsim profesional dhe për blektorin, e zbuloj në fund. Me mënyrën si e ka darë komunistë të tokën në Shqipëri, është ashtu do ka të ndisej, në fermat vogla, në kopsin vogla. Tashti, kush është qështja? Po së është aji defekti? Kush është qështja? Qështja është kjo, që ne, se kemi një pjesë tjetër që konsumuam shumë me detaj, ne duam ndërtojmë një model tjetër ekonomik, të bazuar tek prodhimi. Modeli ekonomik, ky që ishte ushtërua komplet, ndërtimtaria ka rënë fare, remitanca për shkojtë detrënjes, tregti dhe grabitje, zhvatje, kusht marit mari, kusht ngeret, ngeret. Mësë, se shkru ka qërru mui. Mi pra mirë, në pamjen e përgjithshme, kjo është, ky është modeli ekonomik. Model rritje duke shfrytzuar barbarisht pasurit natyrore, pasurit nëntoksore e mbitoksore, duke ju dhënë një zhvillimit pa qëndrushëm, por pa punësim. Tashi, duhet të kalojmë ne në një ekonomi prodhuese? Çfarë na duhet për ekonomi prodhuese? Na duhet një forcë kualifikuar e punës. Lese çfarë thot, na duhet forcë kualifikuar e punës. Forcën e kualifikuar të punës nuk e bëjnë vetëm ekonomistët, juristët, inxhinierët, e bëjnë gjithë shtresa e mesme e teknikëve, e zanateve. Ne s'kemi zanate. Gjen jurist më shumë se çdo vend botës për 1 kilometër katror, shko kërko elektricist, s'ke, shko kërko hidraulik, s'ke, kërko teknik blektorie, s'ke, kërko teknik peshqimi, s'ke. Po s'ka nevojë dhe s'ka, dhe rregullon tregu. S'ke. Nuk e rregullon tregu. Po rregullon pra se ecën do bëjnë kurse. Nuk e rregullon tregu, sepse po ti referohesh të gjitha vendeve nga ku ne duhet marrim shembull dhe të gjitha vendeve që investojnë në modelin e ekonomisë prodhuese, kanë arsimin profesional, epiqendrën e rrugës së zhvillimit të tyre. Atëherë, këtë tezën e piramidës është e vetmja tezë që keni marrë nga Lubonja, më vjen shumë keq, zoti Rama, sepse shkuputjen nga Lubonja e kam parë si nga gjërat më të mira në jetën tuaj. Se hapsh edhe me Lubonjën, mirë këtu që jemi Rama. E kam debatu. I kemi gabimisht në pjesën e parë për ca minuta nga truam detyrat, ne kemi darë detyrat, unë do bëj kryeministrin, ti ke këtë rol, ti bëhe, unë shpjegoj pjesën time. Ne do qeverisim, ju do na kritikoni. Ka zgjedhje që të bëhesh kryeminist, zoti Rama. Ka zgjedhje para. Spotet publicitare, kthehemi për pjesën e tretë. Jemi rikthyer sërish, transmetim të drejtë për drejtë në këtë prezantim programit Partisë Socialiste me panel gazetarë, është kryetari Partisë Socialiste zoti Edi Rama, i shoqëruar nga katër përfaqësues të partisë, zonja Eglantina Gjermeni, zoti Shkëlqim Cani, zoti Semir Tahiri, zoti Ilir Beqa, përballë një paneli gazetarësh përbërë nga Armand Shkullaku, Henri Çili, Mentor Nazarko dhe Andi Tela. Kemi folur në pjesën e parë, kemi shpenzuar 2 orë e 46 minuta të fokusuar më shumë tek dy çështje, zoti Cani, por nuk ju dhash fjalën që në fillim do ju marrim prapë dhe nuk do prezantoni dot program. Kështu që mund vini ta prezantoni pjesën tuaj, se të gjithë gazetarët kërkojnë probleme që lidhen me taksat. Mund fillonin. Qose doni Shkopin, ju e vënë dispozicion. Kryetari parashtroi disa piketat programit ekonomik të modelit ton për rilindjen. Dy kolegët folën për dy pikat të nxehta. Zoti Tahiri foli për krimin, dhe natyrisht që bëhet fjalë për krimin e thjesht të organizuar dhe atë ekonomik. Eglantina u detajua në pika që i referohen shëndetësisë, arsimit dhe aspektit shoqëror. Do të doja të thoja që të dyja çështjet që trajtuan kolegët si krimi i shtuar, edhe arsimi dhe shëndetësia e munguar ndikojnë në ekonomi, dhe është një ndikimi ndërsjellë për arsye se dhe vetë rënja e ekonomisë këtyre viteve të fundit ka ndikuar dhe ajo vetë në shtimin e krimit dhe të rënjes arsimit dhe të shëndetësisë. Ajo që unë doja të parashtroja këtu është pse ka dështuar modeli ekonomik i qeverisë së Partisë Demokratike, dhe janë dy këndvështrime që dua ta shoh këtë pjesë. Këndvështrimi i parë është që modeli ka shteruar dhe këndvështrimi i dytë është që modeli është shpërdoruar. Dhe pastaj do të nxjerr disa efekte në ekonominë shqiptare ose edhe në jetën shoqërore shqiptare. Tani, lidhur me shterimin e modelit, gjykoj që
ekonomia shqiptare u ballafaqua në këto dy dekada me një bum ndërtimesh që kryesisht ishin jo investime në sferën prodhuese. Në dekadën e parë, shqiptarët nga dëshira e madhe për shtëpi, për arsye se u mungon të dukshëm shtëpia, imponuan ndërtuesit për të fokusuar atje ku ata shihnin përfitimin reciprok. Dhe në mënyrë të natyrshme u shtua ndërtimi i shtëpive, por në fazën e dytë u tejkalua me ato, për arsye se tashmë ballafaqohemi me një fakt tjetër, që mbi 30% të apartamenteve dhe të shtëpive janë të pabanuara. Dhe ne gjykojmë që ky model duhet të rrifte nga investimet prodhuese. Së dyti kemi, sot ballafaqohemi me një biznes të asfiksuar, nuk bëjmë fjalë vetëm për biznes në vogël dhe të mesëm, por bëjmë fjalë edhe për biznes në madh, i cili ballafaqohet me mungesë likuiditeti, mungesë aftësi paguese, pa mundësi për të marrë kredi dhe për të vijuar normalisht punën e vetë. Jemi në një tregti me pakicë të tkurur, për arsye se flasim për fuqi blerëse më të ulët. Natyrisht ky model i qeverisë demokratike u bazua ke dërgesat, edhe pse dihej teorikisht dhe praktikisht që dërgesat kanë një afat kohor, dhe sot ballafaqohemi me një fakt që dërgesat janë në rënje të dukshme dhe nuk janë më ato që furnizojnë si gjaku ekonominë. Kemi Kyriz Berisha, kjo e dërgesave? Jo, unë më duk si kur u shpreja shumë qartë që duhet parashikohet, apo jo. Modelet janë që kur ndërtohen, parashikohen dhe jetë gjatësin, dhe dihej kjo, apo jo. Besoj, ju a thash edhe teorikisht dhe praktikisht. Ndërsa, përsëri modeli, sidomos këto vitet e fundit, u bazua në borxhin, në borxhin publik, që është dyfish, por kemi arritur në atë fazë ku madhësia e borxhit marrë është më e vogël nga rritja ekonomike. Ose si të themi që një kryemi familjar merë borxhin 100 lek, po familjes i jep vetëm 90 lek, pra dhe kjo është një keqe e madhe e këti modeli në shterim, dhe si pas gjukimit ton dhe miti i taksës 6 tashmë karën, për arsye se bëhet fjalë për 10%, kur me gjithë shtesat e gjobave dhe të marifeteve të ndryshme që përdoren ndaj biznesit, taksa realisht është 22% për biznes. Po, pjesa e dytë lidhet me shpërdorimin e modelit. Ekonomia shqiptare ballafaqohet me monopole të gjithë kudo ndodhura dhe me mbështetje të qeveritarëve. Kemi një keq shfrytëzim të burimeve qoftë në naftë, në krom dhe në pasurit tjera natyrore dhe dëmtim do të quaja fatal të mjedisit me pyje të rënuar ose të shuajtur, me prejnj, lumenj, të gryer për në mënyrë të parregullt dhe përfshirë dhe detin. Kemi një arbitraritet me biznesin, të gjitha anketimet e të gjithë llojeve të biznesit, shqiptar apo tuaj, flasin për një marrëdhënie të sforcuar, shokuese të administratës shtetërore dhe sidomos asaj tatimore me biznesin. Një dhënë që ndoshta na hyn punë është që nga viti 2011 dhe deri tani në një orë mbyllet një biznes, gjë që natyrisht që është një plagë për gjithë ne që e dëgjojmë. Janë flasim për privatizime të dështuara, janë të paktën mund të përmend për shembull Armon, Çezin, si raste të privatizimeve të dështuara, po kështu mund të flasim edhe për ignorim të krizës dhe për pasoj dhe keq menaxhim të krizës, ndoshta gjithë i kujtojmë deklaratat e kryeministrit në për Europë që nes në zë kriza, për pasoj nuk u muar as një mas, dhe dihet që kriza është si një lumë që po nuk i vure frerin sa më shpejt, ose po nuk e kontrolove ajo lë pasojat thella. Flasim për korrupsion, bile tashmë fjala korrupsion duket si një fjale harruar, sepse kemi të bëjmë me kapje shteti që është maja e korrupsionit, ku ligjet hartohen për familjen, ose për grupe shoqërore, ose për individ të preferencës.
është e njohur grabitja e pronës, nuk i ka shkuar pronarit, por e xhanun, e kap dikush tjetër e merr. Dhe flasim për keqqeverisje, natyrisht keqqeverisja është fjali e gjerë. Unë kam përmendur këtu vetëm 6 ligje që janë ndryruar 79 herë dhe mendojeni një biznesmen në 79 herë që është ndryshuar ligji, çfarë mund shptoj nga kapja e thonjve të taksidarit. Po kështu, unë do thoja që një tjetër moment që do të ndaja nga dy, pra nga shpërdorimi tani dhe nga pjesa tjetër e rënjes modelit, unë do të shihja cilat janë efektet. Natyrisht që secili nga ne pret shoh disa efekte në ekonomi, nga një model ekonomik i zgjedhur nga qeverisja. Natyrisht që pritet punësim, natyrisht që pritet mirëqenie, natyrisht që pritet rritje ekonomike, natyrisht që pritet rritjet investimeve publike, natyrisht që pritet shëndetësi më cilësore, natyrisht që pritet arsim më cilësor. Dhe cilat janë faktet? Nga viti 2008 kemi humbur, jo kemi fituar vende pune. Pra ishte premtimi 2009-2013 të punësoheshin 160.000, kemi minus 51 të punësuar. Kemi uljet fuqisë blerëse, kurjet kërkesës, pra rënjet mirëqenies për individin, uljet investimeve publike, rritja ekonomike ishte 6% afërsisht, 5.9%. Në 2013-ën të gjitha për llogaritjet flasin për një rritje ekonomike 1% ose 6 herë më pak nga që kishte para se të hartohej modeli. Kemi mos zhvillim të kapitalit njerëzor, që u folë këtu gjëre gjatë, kemi shtim të ekonomisë jo formale, që natyrisht është një e keqe, dhe ekonomia jo formale është pothuajse në gjysmën e vetë, kemi anarkit tregut, munges të kontrolit shtetëror, e di që Cili këtu do të ketë dëshirë për diskutuar, nuk flas për atë pjesë që ndanë liberalët nga ata që quhen që e pëlqejnë praninë e shtetit, flas vetëm për zbatimin e ligjit. Do me thënë, unë flasë pse u i pishëm, cili nga ne guxon këtu dhe cili dëgjues guxon të pi u i të pishëm. Ose të paktën, kur e vë gotën në qezëm, nuk mendon që është i infektuar. Flasë për energjinë elektrike që nuk është 220 volt. Dhe kjo është roli i shtetit për të parë. Flasë për naftën, kur marrim në makinë. Të gjithë ne e dim që ka më shumë pa pastërti se sa naftë. Flasë për cilësinë arsimit, që minimumi i shtetit duhet kërkoj cilësi, qofsht universitet publik apo privat dhe duhet kërkoj zbatimin. Flasë për shëndetësi, që duhet kërkoj një standart minimal për shtetasit e vetë, dhe ky është detyrimi i shtetit për arsye se kanë nxjerr ligjin dhe kërkon vetëm zbatimin e ligjit, nuk flasë për pjesën tjetër. Tani, flasim pra, s'kemi mirëqenje, por kemi thellim dhe zmadhim, zgjerim, harta e varfërisë ka përfshirë të gjithë Shqipërinë, flasim për dobësim të shtresës mesme, për polarizim të shoqërisë, flasim për rënim të arkës shtetit, për arsye se viti 2012 dha të ardhura me rritje zero dhe niveli i të ardhurave të buxhetit viti 2012 ndaj prodhimit brendshëm bruto shkoi në nivelin e vitit 2005, pra aty ku e mori qeverisja demokratike dhe borxhi në të tre nivelet po na mbyt. Po mbyt shteti për arsye se ka arrit kufit e vijës kuqe, po godet rënd privatin për arsye se niveli i kredive të pakthyera është 25% afërsisht ose 1-4 vet nuk është i rregullt me shtyrjen e vetit. Borxhi ka kapur përfyti dhe privati për arsye se privati ose individi, themi, ka lista të tërë. Po kjo është fushat, është, se ne jemi 4 burra tani, nuk gjëmë të në kemi foli njëri, foli tjeti nga 2 orë, kjo është servis. Vjen kesh. Tani, une... Bëje vetëm partinë socialistë. Mirë, dhe së fundi është
ajo që ndoshta... Po, edhe po i bëm pak servis shkullak kaq shumë sa si kemi bërë këto 8 vjetë, nuk është në i gjenë keqe. Ne dhe ABC-ja. Nuk kompensohet kaq shumë. Jo, po, me që e bëm për replika. Jo, po, të shumë një thash dy erë, më së tujma po i bëjmë servis. Po, servis të ka ardhur dojt. Nesër po dojt vitë bëj servis i Partia Demokratike. Dhe ta thash dhe erë, kaq shumë sa i kemi bërë këto 8, si kemi bërë këto 8 vjetë. Ne dhe ju. Po, mirë pra në regull të shimë. Nese, le të bijem dakord që të gjithë. Jo, jo, regull, regull. Kam që ka një orë dhe ti vetë po e shikon që po kalohet masa. Po dhe po i them që shkurtohet. Po kom dispozicion ke. Për të mos u mërzitur, se janë mërzitur gjithë shqiptarët nga ky realitet që pasqyrova, dhe ne na duhet që ta vlerësoj modelin për daltek modeli. Ajo që më shqetson në fundë është pesimizmi dhe mos besimi, i thellë në tek gjithë shqiptarët. 2001-2011 janë larguar nga vendi çdo ditë 130 persona dhe besoj se largohen pikërisht për dështim të këtij modeli. Faleminderit. Po, pyetja tani kushdo. Kendi? Po. Ky është realiteti që konstaton Partia Socialiste. Gjithë enigma qëndron te parat që do hidhen nga viti 2014 e tutje, pra buxhetin e ri. Ku do gjejmë parat për të mbuluar gropën që krijohet nga të gjitha premtimet elektorale që kanë të bëjnë me heqjen e TVSH-s për sportën, me uljen e TVSH-s energjetike nga 20% në 6%, me heqjen e taksës biznesit vogël, me përgjysmimin e taksës të ardhurave personale në biznesin e vogël, me përcaktimin nga Partia Socialiste të taksimit të ndershëm, por përsëri me një grup pagash që zonë një vënd shumë të madh, si në bugjetin e shtetit, a shumë dhe në bugjetin e privatit, nuk dojen më 10%, po dojen shumë të pakta, dojen në pagën 1.200.000 lek të vjetra. Të gjitha këto para, të gjitha këto shpenzime, duke futur edhe 5% që është përmondur për 20 vitesh në Shqipëri, 5% që i GDP-s për arsimin, që i bje dikut e 700.000.000 eurot, edhe 800.000.000 e shëndetsis që i bje 1.000.000.000 e gjysëm, dhe në i bugjet të përvicëm Qipërisë që rokullise dhe 4.000.000.000 dolarët, këto janë premtime shumë të mira, po unë prapi shëndroj faktit që se cili për tyre do pusin e naftës nga mbrapa që t'i api serum. Në rrasë se ne kemi përgjigjen sot, se okej, dakord, do ulim këto taksa, por këtë do ngrejmë, do jemi shumë të qartë edhe me publikun. Në asë një moment, nga Partia Socialiste nuk është thënë për cila taksa ka ndërmend të rritën. Dhe në fakt programet nuk shëgjërohen me faturë bugjetore që ku do gjende dhe kjo, se dhe shkërsh problemi. Kjo nuk ekziston, por në ras se ish guvernatorin, na tregon sot me shifra sa shpenzohet dhe sa do ofrojmë dhe cila taksa do rritën, që është shumë e rëndësishme për publikun, mund të jemi më të qartë edhe dhe për programet. Dhe sa do jetë bugjeti për mbështetur këtë program? Gjithmonë në këtë linjë, do thënë, ju thoni gjithashtu edhe që do t'ulni atë borgjin, do në cili është 63 apo 65% e GDP-s, që në vitën e parë. Thoni gjithashtu, do më thënë, keni dhe premtime tjera për sektor tjera, do në heqe taksash për policët, për arsimet, cili do të ishte një budget, dhe nuk ndijem, ose nuk shofim, logaritje në një skenar negativ. Një skenar negativ mund të ishte ai tazëm i keqësimit krizës evropiane, gjithësisht i krizës në Greqi apo në Itali, pra, si do të ishte në këtë skenar, në një skenar tillë, ku ju keni këto premtime, si do të ishte një buxhet tip, po themi, 2014-s, i Partisë Socialiste? Në linjat përgjithshme, si do ishte një buxhet tip i 2014-s i qeverisë? Buxhet vjetor. Po, buxhet vjetor. Para se të kalojmë në detajim, pra aq sa mund të bëjmë detajim këtu, lejoni t'ju them diçka shumë qartë, shumë copë, shumë prerë. Ne nuk do rrisim asnjë taksë. Me gjithë deshe pytje përgjie, ne nuk do të rrisim taksë. Po si do mbajtë shtetit, zotë Rama? Më falë, për të... Nuk... Nuk po shofë ëndra. Dhe po ulen taksët të tjera. Më falë, më falë. Sot, se këtu ka një loj absurdi, pasi ne diskutojmë si kur këtu bëhet fjalë thjesht për një zgjidhje alternative të një zgjidhje ekzistuese. E vërteta është që sot nuk ka zgjidhje. Sot Shqipëria grabitet dhe shkërmoqet për ditë. Në çdo pjesë, në çdo sektor. Është
rënuar shteti në të gjithë sektorët dhe kush mundet vjedh. Kush mundet abuzon. Kush mundet merr një copë. Dhe në mënyrën më absolute, ata që paguajn janë ata që normalisht duhet të shërbeheshin dhe jo të shfrytëzoheshin. Çka ka ndodhur me taksën e sheshtë? Taksa e sheshtë ka bërë një spostim dramatik të barrës nga kompanitë ke populli, ke njerëzit. Spostim dramatik. I me njësh. Si që ka gjithë bota, se kemi diskutuar një këtë qështë. Lere gjithë bota dhe një. Gjithë bota. Shëba Gjermani 70-80% paguat nga individet. Të lutem lere botën, sepse... Mësë do regulohet kjo, mëse këta janë katastrofe. Të lutem lere botën, shikohet. O, zotë i Ramë, po arëgjëm kohën, pra se Ramë dhe akor që këtu është katastrofe. Shiko, kjo është rruga rënimit, ju jeni rruga rridimjes. Në Po që s'po thua se gjë, ti thua këta e shkatrim, këtë gratitë shumë normal në botë, zotë i Rama. Shikohen. Që individet, të ardurat personale, dominojnë bja të kompanive. Të lutëm shumë, të ashti. Kjo është gjithë botë. Lere botën, sepse polici... Vedëm Zimbabwe e ka ndryshë. Polici... Ne jemi rasi veçantë. Polici, mësusi, mjeku, infermjerja, në pusi shtetit, i botës që i referohesh, nuk merë para sa për të mbjetuar. Sot, me rrogën që merë polici, me taksën që paguan, fuqia e ti blerëse, si familjar, është në kufit e mbjetesës. Nuk është polici i botës, polici i Shqipërisë. Ku do i gjeni ju lekët që do i rrisë? Po kjo është... Po mirë polici, të shkojmë radhë pas radhë. Atere, gjëja e parë për të bërë, është të ulen urgjentisht taksat për njerëzit që kanë të ardhura të cilat janë për minimumin e normalitetit. Qa është sistem taksimi? E kemi me... Që do thot? Po, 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 e kemi, pa tjetë. Që do thot? Sot, polici, infermjerja, mësusja, rrogtari, i zakonshëm, paguan më shumë taksë se sa kryeministri, se sa ministrat, se sa deputetët. Mi pa mirë dhe kërë. Jo, po s'pagu në shumë, si po mirë. Sa, konkretisht? Kryeministri e ka rogën 1.5, 1.6, 1.8. Sa? 2.4. Paguan. 2.4. Paguan 220.000 lek vjetra takseve. Një minutë, po. Ludet. Paguan më shumë. 350.000 lek, paguan 35.000 lek. Një minutë, më një minutë, se nuk do bëjmë, ne nuk kemi marë për si për asë njën nga ne këtu të rishpiki parimet ekonomike. Taksa e sheshtë në këndvështrimin tonë, por po shkoj dhe po citoj njërin nga qindra e mira. E qindra e mira. Sekretari i punës në kabinetin e prezidentit Clinton e quan zhvatje të dhunshme të popullit. Forbes e qëndë. Taksën e sheshtë. Keni rakorduar me LSI se LSI ka dje këtu që taksën e sheshtë ka gjithë rajoni. Tani. LSI u shpreh që taksën e sheshtë ka gjithë rajoni dhe ne nuk mund ta ishim. Një sekondë mos ngatrojmë tani, po flasim për ta. Nëse është partia juaj e lartë. Të lutem ofensiv. Po flasim për dardhat personale. Do kjo është diskutim tjetër. Po flasim për ne bëjmë dakord me që është e keqë taksa progresive. Po flasim për Po themi çfarë do bëni ju? Po ja pra po ta shpjegoj çfarë bëj. E bëret copë të tjetën tani na duhet të bësh. Flasim për njerëzit e zakonshëm dhe po themi që do t'i ulim taksat. Sa? Dakor? Si? Sa dhe si? Sa dhe si? Shkoni në atë se thua të logaritët. Ju kemi bërë dhe një kalkulatrice, vini dhe rogën, pa them unë më, vini dhe rogën, dhe ju dhejtë sa dhe si. Sa të pashtë të po them. Mu më intereson për rogën të një. Një milion e gjysë. Po ju them. 10%. 10%. Ty shtë të dryshon. Pra takë se sheshtun. Ty shtë të dryshon. Jo, së sheshtë, por në... Ty të bje 10%. Tek 1.5 a bje 10%. Që të shuë me ndojmë ne? Sepse. Po 1.2. Sepse. Po ku që ka 1.2. Të lutem mos syrë në këtë cerise. Kjo është konsum i pa nevojshme. Sepse. Nësë është interes, ose konsum i pa nevojshme. Êshtë kumplit e pa nevojshme. Sepse, nëse sot, me sistemin e taksës sheshtë, bara është ajo atje, ja ku e ke, paga e mësusit, taksa e sheshtë i merë 57.000 lek në 51.300 lek. Urdo shikohet taksimin e ndeshën, do paguit vetëm 14.700 lek. Po me qa sisteme, me qa sisteme. Po me taksën tonë, ka formullë, ka formullë. Ka formullë, ka formullë që e nëzirë këtë. Êshtë formullë, vëlla. Shkonë në progresion, kjo është progresivja. Dakord, po... Skush me më pak, pagu më pak. Dakord. Dhe në fund fare, do kushtej gjdo njëri
në që nga polici zakonshëm deri ke 1.5-a në mesatare flas deri te 1.2 është aty do kurse 1.5-a 1.5 te 1.5-a do kurse mesatarisht 40.000 lekë në muaj dhe një rrok më shumë vit. Iku. Po kjo do ligjin do ta provoj. Tani këto janë. Jo, jo, po them në sajt është deri te 1.2 llogaritja. Këtë po them. Prandaj përmenda 1.2. Ka dhe një, ore, ka dhe kalkulatrice tjetër që e kanë bërë këta. Po. Që e nxjerr 44%, 43% taksën. Edhe që kanë lemerisur njerëzit që punojnë nëpër banka e që punojnë nëpër sektor privat që kanë paroka më të larta, sa do taksojnë mbi 1.5? Sa do taksë keni përdorur? Kryeministri do shkoj rreth 20%. Jo, ajo që ka, sepse ka një progresion sipas ardhe, niveli maksimal po është 22%. Pra fasha më e lartë e tarve do taksohet për pjesën e fashës 22%. Edhe rroga 3 milion lekë. Pra cila? Rroga 3 milion lekë. Rroga 3 milion lekë. Do tatohet? Po, është me fasha tash një shpërmbull 20%. Do tatohet 20%. Jo, fasha e sipërme e ti do tatohet 20%. 1.5 në thot. Edhe rroga 3 milion 300.000 lekë ka zero, se është uniform sistemi. Paga 1.5 milion nuk ndryshon. 10%. 10% tash u qellon dhe 1 milion e gjysmë më sipër fillojnë paguhen më shumë. 11%. Okay, jo, jo 20. 11%. 3 milion 20%. Jo, mër zotëri. 19. Jo, po pse, po çfarë? 13%. Sepse ka pjesën e sipërme të shitur. Sepse vjen keq tani po do bëjmë kungulleshka tuani. O zotëri. Po mi pra, ky është sistemi. Po punën e taksës ne kemi dëgjuar. Por ky është sistemi. Tani, fal. Pyetja që bëra që në fillim. Pyetja që bëra po të përgjigjem. Sa keni llogaritur, sa kushton kjo? Mot lutem shumë, patjetër që kemi llogaritur. Sa kushton? Sa njerëz paguën këtë shtet dhe nga ky privat për te shumës 1 milion 200.000 lekë? Të lutem shumë, ka mundësi të më lejosh që unë të flas për pjesën e gjithë. Unë pra përgjigjem pyetjes së kornizës parimore. Qoftë ti do të shkosh deri në. O Andi, mos bëj pyetje. Qoftë do të shkosh vetëm valla, ky ka këtë fjalë vetëm. Të një llogaritari. Ke në dispozicion një kalkulatrice, e ke atje, shtype dhe të del. Po mbi çfarë parimi, mbi çfarë parimi? Kur shpuron ka një vlerë ofensi po është tani. Tani nuk do të mësojmë këtu ABC-n, ka i vlerë progresiviteti më vëlla, kush fiton më pak, më do paguaj më pak. Fiton më shumë, pak më shumë, pak më shumë, pak më shumë. Por për gjithë ata po them në këtë fash, nga polici i zakonshëm, i thjeshtë i fare, deri tek 1.5-a ka këtë përfitim. Iku kjo. Bëj un panoramën, pastaj vazhdoni diskutoni ju. Iku kjo. Tek tjetra, është heqja e ose ulja drastike e barës tek fermerët. Që do thot e kostos prodhimit. Do t'i heqim akcizën naftës, do të heqim taksën e qarkullimit naftës dhe kështu do të ulim 35% çmimin e naftës. Do të heqim taksën 20% të VSH-n, po e them për lehtësi komunikimi me njerëzit mbi plerat kibik, mbi inputet bujqësore, 20% që mbi makineritë bujqësore, dhe do t'i javim mundësi kostos prodhimit që t'ulet, në mënyrë që të rritet mundësia për të përfituar më shumë nga prodhimi. Shkojmë tek ilaçet. Do ta heqim nga të taksën. Ilaçet, ajo është vënë, është vënë me idenë që me demek do ulin shmimet, shmimet u rritën, nuk u ulën, dhe heqim. Dhe po kështu, do të heqim taksën 20% për ushqimet bazë. Këto janë taksat që do heqim ne dhe kjo përmbledh lehtësimin mbi 95%. Janë efektet në buxhet këto se kemi bërë se në buxhet janë të gjitha të kalkuluara. Po pra, po kjo është shumë po sa shumë sigurt që janë të gjitha të kalkuluara. Në buxhetin e këtij viti. Bëni zgjidhjen dhe sa del. Më falni. Këtë marrim. Duke i kopjuar Berisha po thot një gjë. Janë 2 miliardë valla. Ne duam të dim. Pra, dhe kalkulimin e tyre sa janë. Shiko, e të lutem. 2 miliardë. Të lutem, të mbaroj unë. 2 miliardë. Pastaj ti smaron deri nesër valla. Pa ora 2 ti ke 2 orë që fletesh. S'ka kuptim, flasim dhe ne. Ose bëj kështu konvent, çfarë është ajo? Town hall. Po s'ka kuptim pra se ke 2 orë. Po. Në fakt. S'po përgjigjesh as ti pyetje. Jemi thirrur ne për të prezantuar programin. Jemi thirrur dhe ne për të bërë pyetje. Po, ta mbaroj un paraqitjen. Po mbaron pra tani çfarë? Dhe pastaj ti orë. Ky është bësë mbledhje PS-s. Po s'ke çfarë bën ai të marrësh pyetjet tinë mbledhje PS-s. Mar. Shqyqë që është me kamerë. Nëse flitet për shifra, mund flitet më pak, s'ka nevojë për fjalë. Flasim me shifra. Sa është kostoja, marim buxhetin hipotetik këtij viti, 4 miliard dollar. Sa është kostoja e gjithë këtyre uleve në këtë buxhet? Ndoshta ju mund ta keni shumë më të. Pra sa do i fshihen buxhetit nga këto ule? Sa humbin? Ose sa do i rriten nga ato? Ato, si do zëvendësohen? Dhe mbi të gjitha
taksa e biznesit vogël që do hiqet. Taksa e biznesit vogël. Që është taksa e cila menaxhohet nga bashkitë dhe komunat. Janë të ardhurat që sigurojnë bashkitë dhe komunat, nuk do të kenë. Kjo herë është një kur ke protestuar. Gjë, jo. Edhe për përgjysmë me bashkë po prehqen. Është pavërtet, është pavërtet. Nga reklama që del. Është pavërtet. Nga reklama që del. Është pavërtet. Po mund ta kërkojmë shfaqjen e reklamës. Kërkoni ku doni. Është shkëputur totalisht nga konteksti. Dy herë ka protestuar. Është shkëputur nga konteksti. Do të duhet ulës taksash, je rritës taksash dhe është mirë se është majë. 20% taksa e biznesit vogël. Shumë mirë. 10%, të vësh 20% taksa biznesit vogël. Heq tullën e fundit të reklamë. Apo jo? Heq taksën e biznesit vogël. Po këtë prapo them, është taksa e cila merret nga bashkitë dhe komunat. Është taksa, heqjen e cilës unë kam propozuar, nuk e di sa vite më parë, është taks primitive, është taks, një minutë po ta mbaroj, apo më thu ku do të gjesh? Është taks primitive, është taks që duke ushtuar taksa e shesh sipër 10%, hyn në tatim dyfish, është antikushtetuese dhe është koha për të ndryshuar komplet këndvështrimin dhe për të bërë atë që unë kam kërkuar si kryetari shoqat të bashkive shumë vite më parë. Dhe tek ajo reklama e keq përdorur, unë kam folur për kompensimin. Aty është bërë goditje pa kompensim. Ndërkohë që do të kalojmë këto taksat e ndara, që do të thotë që do vin taksat. Do kalojmë këto taksat e ndara. Do të thonë një numër caktuar taksash, janë taksa nga cilat përfiton jo vetëm buxheti i shtetit, por përfiton dhe arka e pushtetit vendor. Si ka gjithë bota? S'ka bota taksë biznesit vogël. Çfarë taksash? Taksë e biznesit vogël nuk ekziston në Europë. Zoti Beqa, të bëj pyetje teknike se të jesë marrë përgjigje. 800 milion dolë nga shëndetësia. Po jo, më nuk është ashtu, më nuk është 800 milion që është sot marrë. Po pra sot. Është bashkë me gjithë spekulimin, abuzimin, korrupsionin. Ju do ta eliminoni që 3 muaj të para këtë dhe do të kurseni lekë. Presupozojmë që kjo merr pa kohë, zoti Rama. Për të hequr të pleun e madh të korrupsionit madh ju duhet pak kohë apo jo. Ndërkohë do nxjerrit shteti do nxjerrit para. Po e marrin të 800 milionësh. Keni thënë që do rrisni nga 3% 5% GDP-s arsimin. Që i thonë 300 milion. 700 dollar. 300 është diferenca. Vajte 1 milion. Po bëjmë aritmetik tash. Vajte 1 milion e 100 mijë. Bujsin nga 60 në 300 milion. I thonë 240 shtesë. Pra vajtën rreth 1 miliard e 320 mijë. Po të fusim vezën. Kjo do të çka këtë vështrimin shkjo. Pa ta mbaroj pyetje më. Ti edhe thua mos ndërhy tani edhe po mi mos ta mbaroj këtë vezën tani. Kjo gjëra do jenë përisoj më burr. Fol. Ti thua kjo gjëra do jenë kështu, e do shtohet edhe këto, po s'është kështu më. Ka ndryshim strukturor. Vazhdo. Se thjesht para shkollak. Paret janë para, do hyn buxhet, do dalin nga buxheti. Po të duk ty e thjesht, që s'kupton asgjë nga kjo. Dakord. Tani un po pyes atë. Se po të kisha ardhur vetëm. Vajtën 1 miliard e 320 mijë. Marim ushqimet e shportës, ku futsin vezën, qumshin, tjerë, ullja të vëshës, energjia për qytetarët 6%. Futsin dhe inputet për bujësin e tjerë, që do hiqet të vëshëja dhe për këto, a dalin rreth 2 miliard? Jo, pa, fusim, sa dalin? Jo, nuk dalin 2 miliard. E para dhe dyta. Dhe kosto për krimin e vëndëve të ulljet. Lërë të se këto ullja e vezëve dhe qumshit tonë direkt, ndikon dhe konsumatori, po importit që a i bën? Asgjë. Pse? Po të jeqësh të vëshën, do vi qumshin nga Italia dhe veza nga Franca. Atëre ta bëjmë një shpjegim për këtë pyetje. Vezët këtu. Kjo është tani të shtemësore si pyetje. Ka shpi 2 miliardë. Çto pyetje e fundit? Sa është? Nuk është 2 miliard, sa është? Ja ta them unë. Letani Saliu do më. Po lutem ta fillojmë me këtë pyetjen e fundit meqense ka dy javë Saliu që bën diversione për Shqipëri. Po. Jo, nuk e lëm. Po lutem grafikës, regjis grafikën numër 8. Respekto. Blendi mund të çojmë aty tutje? Po më mund të s'më përgjigje për të parë. Do ja përgjigjen aty. Po çojmë. Mirë është që edhe pratë për fshatin që të se plotësohet. Patjetër. Atëherë nuk është 2 miliard, më the sa është. Ja ta them unë sa. Na erdhi audienca Çili e Abakus. S'po ta them, po ta jap mbrapa. Të lumt të them. Jo, po deshë mund ta vënë në dispozicion, po pres deri në fund. Si nuk është mbledhje qeverie, mos ishte audienca më të lartë. Si? Ku ka pasur? Është mbledhje qeverie tani njëkohësisht. Është mërkurë në orën 11. Për interes të qytetarëve, këtu janë dy kupon tatimor të bler sot në Tiranë. Është prajsa mund të shifet. Ky është qumësht i prodhuar në Shqipëri, s'po e them emrin e prodhuesit, mos gatrohemi se njoftë punë të marketingut. Ky është qumësht i prodhuar jashtë. Kjo është TVSH-ja që paguhet sot për 1 litër qumësht të prodhuar në Shqipëri, dhe kjo është TVSH-ja
që paguhet sot për 1 litër qumësht të importuar. Pra, edhe qumëshin shqiptar, kur arrin në tavolinën e konsumatorëve shqiptar, e ka të vëshën brënda. Ta timbi vlerën e shtuar 20%. U hoqë kjo, u hoqë kjo. Cili prodhues shqiptar po dëmtohet? Cilit importues apo shok të Lirbisë apo Diramus ju hapni shteg për shtuar këtë gjë? Të se thashun të e paske me ndu vetë. Të lutëm, të lutëm. Unë të pyta a favorizon importin. Sepse ti the pyta. Ose këtë do favorizon. Ja da the mund. Sepse the gjysë me nësaj që ka duja fështë thotë Saliu. Pra të dhash përgjigje për shqiptarët, jo për ty. Ka dhash përgjigje për Saliun. Të lutëm edhe kuponin fiskal të bukës. Me qënë se dhe do lëm grurin në ara. Ja ku është. Bukë e prodhuar në Shqipëri. Ja ku është të vëshëja. Pra, fabrika e mjelit në Shqipëri, merë një grur nga fshatari, e bluan, ja qënë prodhuesit bukës, prodhon bukën i vetë të vëshën 20%. Ose e merë grurin nga importi, aty paguhet një të vëshë, dhe kur vjen këtu pastaj, ka dhe një qik të vëshë tjetër për vlerën e shtuar brënda fabrikës pas doganës, është po njësoj të vëshëja. Kë fshatar shqiptar i lam grurin në arë, për të mos thëmë pasaj, që të pakën, me sa kemi parën në gjithë Shqiprinë, panxarë sheqeri nuk mbillet në Shqiprinë. Por 2 miliardë që në të shkullaku, ku e gjetët? Ta mbaroj për qalinë? Po lehet, shumë mirë me këtë, do favorizoni prodhimi i vëndas, do bërë nami. Me gjithë se sot që flasim, 88% e tregut vëndas, si produkte ushqimore, ashtu dhe bujësore, furnizohet nga vëndi. Shumë falimit, ta them pse. Në 2004 ka qenë 20%. Ta them si zgjidhje. Po ta shti, më thuj ku e gjetë 2 miliardë. Si ishte kjo qifre? Në 2004 ka qenë 20% e tregut, vëndas, furnizohi nga prodhimet vëndaset. Po. Qoftë ushqimore, qoftë bujësore. Sot është 88. Gënjeshtër. Qa, qa. Hapin statin të ashtë, është gënjeshtër. Sa është? Raporti import-export. Ja da the mund. Mund të dish gabim, po ma thuj sa është. Mos të gënjeshtër, tu e mund të dish gabim. Gënjeshtër, jo. Hapin statin, thuj regjist hapin statin. Unë po them, më pranoj. Sa është tu e sa është? Në 2005. Për një lek që eksportohet, importohet 7.4. Sa përqind, sa përqind e tregut vëndas? Raporti 1.7.4, a përqindet mund të përqindet? 1.7.4. 1.7.4. Ishte 1.8. Ishte 1.8 në 2005. Po normal nuk ka rënë. Arriti 1.9 në 2009. Vim të këtë 2 miliardë që. Së është 2 miliardë? Por që të vim të këtë 2 miliardë që, duhet të shpjegojmë që kjo punë nuk është aritmetik kungulleshkash. Unë e njohë drejtorin tim që për 20 vjetësh. Pse? Sepse ne flasim për një model të ri ekonomik që i duhet Shqipëris. Po sa është bugjeti juaj? Një model ekonomik sepse bugjeti vjen nga jo qëfar prodhon ekonomia shqiptare. Po ju i keni. Ekonomia shqiptare sot nuk prodhon. Të dhënat e dala sot për 5 mujorin janë skandaloze. Vim të këmodeli ekonomik. Ne kemi një model ekonomik që bazohet në tri kolona kryesore. Më japi përgjigje, më përpyte dhe të flasit sa doj. Po, është absurd, e që pyti. Po, mimo, nuk është 2 miliard, është më pak. Sa është? Për sa është, vërtet, sa është fatura? Sa është fatura? Nuk e diti si funksionon tani letë. Po, shumë, e detaksimit ose... E dipë se nuk është 2 miliard, se njëse shëndecin me 800, po 400 shpenzohen sot publike. Që që korrigjohet e të dikë, pa të themun sot. 500 shpenzohen. Po, pa të korrigjohet 2 miliard. Jemi një përgjigje, sa është? Ky është model ekonomik që ne i propozojmë shqiptarëve. Sepse ky e model ekonomik do më japin përgjigje. Do prodhoj një produkt të brendshëm bruto. Beqa, jepi një përgjigje pas. Sa do jetë rritja e GDP-s? Sa është më buri dhe? Sa është? Sepse ju thonë po rritja e GDP-s ka model ekonomik dhe e kuptoj që doni të bëni zhurmë për këtë gjë, po nuk do ju pranoj zhurmë, do vazhdoj ta shpjegoj modelin për shqiptarët. Nuk do ndaloj seriozisht se sa është, sa është. Qetëso se na mjafton sa. Seriozisht nuk do ndaloj, vetëm afër sa. Janë tri kolonat kryesore. Ekonomi prodhuese, ekonomi rurale dhe shërbim me tregu me turizëm. Dhe sa do prodhojnë këto? Sa do jetë? Sa do jetë? Vetë keni gjetur janë këto tre? Këto tre kolona do të plotësohen edhe me tri elementë të tjerë. Qasje e re me burimet natyrore dhe po i kthehem pak asaj që u prek këtu puna naftës. Sot Shqipëria prodhon goxha naftë. Prodhon 1 milion tonë. Për fat keq asnjë pagure nuk përpunohet në Shqipëri. Shqipëria ka nevoj për 650.000 tonë, nafta që del nga nëntoka shqiptare 1 milion që për strukturën që ka mund të prodhoj 320-330.000 tonë naftë dhe pasaj nën produkte tjera, vetëm nga kjo veprim, ekonomisë kombëtare i humbasin $200 për tonë.
Dhe kjo është një humbje reale në ekonomi. Si rimburson këtë humbje? Totalen po si do? Si rimbursohet këtë humbje? Do bësh rafineri. Do ta vënë punë atë që do shtoj. Atë ka privati. E ka pasur se ka ai privati ka marrë një kontratë nga shteti dhe se ka zbatuar. Dhe sigurisht që unë nuk jam ndërmarrje. Unë do të kërkoj mbylljen e ciklit prodhimit të vendburimeve shqiptare, kryesisht naftë dhe krom. Së dyti, i kanë privatët dhe ato. Po, sigurisht për privatët e kanë. Po, privatët është në flasim për bugjetin e shtetit, taksat që merë nga privatët. Edhe njerë pra, ekonomia do prodhoj bugjetin e shtetit. Po, me që flasim me shifra konkrete. Ngritje të industrisë së detit. Duhet të jetëmi i vend mi vend europian në mesdhe, që kemi det, po nuk nxjerrim asnjë të ardhur nga deti. Kemi një qasje krejt të re me industrinë e detit. Dhe ndërkohë, kemi dhe një qasje krejt të re të bashkëpunimit ekonomik me shtetin e Kosovës. Sepse besojmë, sepse të dy ekonomik duke funksionuar së bashku, do të prodhojnë shumë më tepër se ç'prodhojnë sot. Kjo qasje ekonomike kërkon dhe ne synojmë të arrijmë një zhvillim të integruar bujqësor, një ofertë të përbashkët turistike dhe një komplementarizim të sistemit energjetik. Ne me shumë ujë, ata me shumë qymyr. Sigurisht, ky bashkëpunim do të doj fillimisht eliminimin e barrierëve doganore dhe elementet tjerë. Tashti, unë po kërkoj të zgjatem pak tek fshati, sepse rimëkëndja dhe një fshatit sa shkon buxheti? Do të prodhoj problemin e beqa, buxheti beqa. Nuk të thotat e mëse, nuk e di në buxheti. Sa dhe shkon buxheti? Ta themu sa dhe shkon buxheti. Po sa dhe shkon buxheti? Qa ndodhë sot në fshatin shqiptar? Si pas të dhënave të shkërtorit 2012, në Shqipëri janë 320.000 ferma, apo familje fermere. Të ardhurat mujore, me dhëna zyrtare bruto, janë $224 në muaj. Duhet të heqin shpenzimet e bujqësisë dhe pastaj edhe duhet të jetojnë si familje të zakonshme. Ndërkohë, kostot e bujqësisë janë jashtëzakonisht të shtrenjta. Ne kemi kërkuar ulljen e kostove të bujqësisë për ta vënë edhe prodhuesin shqiptar në fund fundit në kushte të barabarta me prodhuesin, jo vetëm europian, por dhe atë rajonal. Ndërkohë, çfarë ka ndodhur këto vite? Qeverisja e Partisë Demokratike mburret që ka mbështetur 42.000 ferma. Le ta marrim të vërtetë të shifrën. Ju ka çuar rrugën deri te ferma. Jo, flasim për fermën një herë. 42.000 ferma, flasim për bujqësinë. 42.000 ferma në 8 vjetë, pjestim për 320, do të thotë, në çdo 8 familje fshatare, në 8 vjetë, vetëm një arritën të ndimojnë këta. Për të mos thënë pastaj se çfarë korrupsioni ka në këto skema, sa që në Elbasan shkum për të hetuar një parcel dhe doli që me letra ishte një plak 80 vjeqe që e kishte marrë subvencionin. Ndërko, ne kemi tjetër qasje. Duam të mbështesim pa dalim familjet që jetojnë fshatë, duke ullur kostot e prodhimit. Në radhë parë është akciza e naftës, taksa e qarkullimit e naftës në bujqësi, të vëshëja e inputeve. Me të vëshën e inputeve, që farë ndodhi? Si zëvëndsoni këto? Në 20 vjetorë... Sa është totali, përse këtë përpysit? Majoranca e pëdës... Majoranca e pëdës në 20 vjetorë... I bëra një pytje beqe... E anulloj propozimin tonë. Në një prill, shumica e pëdës miratoj heqin e të vëshës, në 2 maj anulloj heqin e të vëshës. Themi njërë të kjo, ku jemi, sa është bugjeti? Po jemi një përgjese, janë 4 veta që ju pysë sa e keni bugjeti. Edhe njërë pra, o zotri. Përfito nga fati dhe folë dhe për bujqësinë. O zotri. Por të patë një minimum respekti. Kuptoni për pyetje. Është e thjesht, më është e thjesht. Po jo pra, sepse në nëzirë dy faturat atë të lutëm. Po mu pra, se ndërpresim një rejtim, në themos në ndërprit, nuk ndërprem. Shumë e thjesht, se po insistoni në një gjë. Vetëm një gjë, vetëm një gjë. Ku do gjenjë këto lek që do shkurtoni të taksa, kërë model, sa ju prodhoni? Atë të them një gjë, në nëzori... Ja, pra, erdhëm të modeli. Në nëzori, një sekund, vetëm një sjarim, dolëm dy faturat atimore. Po. Dakord? Njëra për prodhimin që më është vëndi, dhe tjeta për prodhimin që më është i huaj. Dakord? Të dyja me të vëshë. Në rrasë do i qëtë të vëshëja i qumshit, do i qëtë edhe për prodhimin vëndas, edhe për prodhimin e huaj. Tendenca që do në avi qumshit, kushet qumshit nuk paguan të vëshë.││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 
isha në dyqan. Ti do ta heqësh. Jo, pra, arma. Fshatari kur ia çon fabrikës qumshit nuk ka TVSH, po fabrika qumshit kur marshet dy dhe mu pagun TVSH. Dhe këtë TVSH flas. Po, logjika, logjika e dy TVSH. Si do të nxisësh? Si do të prodhimi fondas? Ja pra do ta nxis prodhimin. Duke ulur koston e natës me ai pagun 35%. Ku do të gjesh to lekë që do të heqësh TVSH? Çfarë TVSH do? Duke rimëkëmbur sistemin e vaditjes së dëshmimit. Jepja pa lekë TVSH. Duke ngritur shitje. A mund të ndërtohet tabela e grumbullimit dhe tregtimit? Po janë me qendrën e grumbullimit se janë. Tek kjo tabelë. Nuk janë, si janë qendra të ska. Nuk u shoh. Një sekond. Tek kjo tabelë për një herë. Ne ja kush tabela. Pastaj bëni pyetjet se mbase ka një logjik të tërë në fjalë. Edhe një herë. Unë kuptoj që ju doni të mos mbaroj mundësia për të shpjeguar ne modelin tonë. Këtë vendim keni marrë është gjetja juaj. Ora po ke modelin hallat qoftë po. Ne po provojmë po. Këtë model ekonomik, model me lafe, për të shpjeguar sa para do gjenerojnë dhe prodhoj këtë model. Dhe të jap një shpjegim shumë thjesht. O zotë e zi, ose bëm një marveshje. Ne kemi marrë për sipër, ne kryojmë 300.000 vëndë pune. Ne bëjmë pyetje së marrë për gjithë. Kemi marrë për sipër të kryojmë 300.000 vëndë pune. Ne të flasë para për sësë shumë. Ato kanë koston e tyre. Pra dhe po vijë aty. Po pra. Dhe po ju marrë një element. Po du fillim dhe pëse ta marrë. Një element është po ta dush vetëm ti pulsimi në sektorin jo jo rural. Po strego kafe mua. Synojmë në qoftë se mund të vonë regjia. Ke një orë që po bën jo ti kafe mua. Ke një orë që po ndërpret dhe ke një ti jo. Po bëjmë shkurt sepse është unë. Jo. Po le me fol. Asnjëri s'po le me fol. Është për respektatis. Po bëni pyetje do japësh përgjigje. Ti do jap modelin. Ne tani mos strego respektin. Ku ngullesh kjo punë? Vetëm se të jep gjithë Shqipëria se kush? Atëherë. Po ç'do të them? Atëherë. Shikojeni këtë këtu. Me që nëse kërkonë diçka konkrete. A e do rritje 19% që t'apësh 300.000 vëndë të reja punë. Jo. Më të lartë se Mongolia. Ja ta shpjegoj, ja ta shpjegoj. Si? Industri prodhuese po marë si shumbull. 20.000 plus 12.000. Qëfar do të thotë kjo? Shqipëria i ka mundësit të asgjeroj adhe gjuhet manufacturing. Vlerësimet tona në kontakte me ata që merën me këtë punë për 20 vjetësh, po kanë ngelur në qerë thullin e porosive italo-greke, thonë që një vend pune kushton 6.000 dolar. Ne jemi të gatshëm të financojmë para publike 30 milion dolar çdo vit. Ku do i gjeni më këtë? Po bleve ta mbaroj njëherë të them se ku do i gjeni, të them. 30 milion dolar. Po ta mbarojmë. 30 milion dolar çdo vit. Që do të thotë, në 4 vjet me 40 milion, me 120 milion dolar hapen 40.000 vende pune në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe këto, ky biznes i ri ka dhe aktivitete shoqëruese dhe punësim shoqërues 52.000 vet. Këta 52.000 vet fevzi, dhe këtu vim ku do i gjejmë, vetëm taksa direkte dhe indirekte prodhojnë 170 milion dollar. Pra, nxjerr për 4 vjet 120 dhe marr 170. 50 i gjete, po tjerat ta dhash si ilustrim për të thënë që nuk është gjithçka aritmetik, po duhet të shpjegoj modelin i cili gjeneron këto të ardhurat. Pse e bën këtë gjë? Sepse ky lloj punësimi është një punësim me pagë mesatare 250 dollar. Kjo pagë mesatare 250 dollar ka sot taksa punëdhënësi mbi punën, që i ka rreth 16%, dhe pastaj kjo pagë neto është e gjitha konsum shqiptar. Pra, kjo pagë do të mundësoj një kërkesë konsumatore të brendshme, që jo vetëm do të lajë ato borxhet që kanë shkuar 150 milion në përgjithë dyqanet, por ndërkohë do të jap pastaj rritje kërkes për malla dhe shërbime. Dhe po të vazhdojmë me 300.000 vende pune, kemi 11.000 vende pune që do të krijohen në turizëm, 15.000 vende pune në industrinë e detit, 4.000 vende pune në teknologjinë e informacionit dhe kryesisht për të punuar për eksport, dhe 62.000 vende pune nga reformimi i skemës ekonomike. Bashk me 155.000 vende pune në fshat, që do të thotë nuk është një mrekulli e madhe, unë e thash në fillim, janë 320.000 familje fshatare, çfarë po bëjmë? Me një program ambicios, i cili dua ta mbaroj, rimëkëmb ujitjen dhe kullimin, pesfishon financimin publik dhe një fjali, i jep mundësi që në çdo dy familje fshatare, po shtojmë dhe një vend pune. Faleminderit. Fevzi. Ka, ja, pritë, fevzi, ka pyetje. Buxhetin, ka pyetje shkollaku. Dakor, më fal. Fevzi, tash, se u bë kjo pyetje shpesh herë dhe asnjëherë nuk ky është thelbi zonë. Një minutë pra, po ta shpjegoj. Ta shpjegoj. Ai gjen parat. Asnjë. Kjo është e keqja që s'ka ndodhur 8 vjet. Fevzi, asnjëherë nuk u bë një përpjekje për të kuptuar atë që ne po thoshim gjatë gjithë kohës,
se ne nuk kemi ardhur këtu mbas dy vjetësh dhe nuk e kemi shkruar këtë program që tjetë kaq e fjesht për të arëzuar duke thënë për ku do i gjeni. Ta shti, po të shpjegoj, jo ty, po i shpjegoj gjithë këtyre që pyesin. Edhe atyre që në ndjekin që mund të kenë hyrë në këtë qertë. Në qofë se nisemi nga buxheti që kemi sot, nga struktura, nga ngrehina e shtetit që kemi sot, nga çfarë konsumon gjithë kjo batërdi, dhe këto që ne themi, i marrin thjesht si shtesa, do me thonë, po i gjithë kjo, po i gjithë kjo, edhe ku do gjenë këto, këto nuk dalin. Po në qofë se nisemi nga gjithë modeli që ne kemi ndërtuar, këto sigurisht dalin. Pse? Sepse kjo do të thotë të bësh një rrugë krejt tjetër dhe në këtë rrugë të shpenzosh në mënyrë krejt tjetër. Beqa solli shembull se si me rritjen e punësimit rrisim të ardhmen. Unë po të jap një shembull tjetër. Një nga vendet që jo shumë larg në kohë kishte probleme me urinë reale, ishte Brazili. Sot është një nga fuqitë më dha ekonomike. Dhe një nga elementet, po ja pra të vi unë të shtikë e kjo, një nga elementet, jo i vetmi, një nga elementet, e daljes Brazilit, nga qertëlli pa fund, ja kjo qertëlli që bëjmë në që rotullohemi në këtu, e di kush ishte, ishin legalizimet. Tani, legalizimet, këtu në Shqipëri, janë përdorur... Tem tjetër. Është ajo e fjala latine, po unë e thash vetëm fillim të emisionit, nuk e bëjmë më të njëtë nga bima si erë. Janë përdorur... Ju keni dashur urbanizim para legalizimeve, aqë më tepër? Dhe ka prishur, ndër tjetë të një. Kështu ka qenë urbanizim, pastaj legalizim. Urbanizim, pastaj legalizim. Kështu ka qenë, këtu në studi e kemi diskutuar. Ka qenë zonë lame. Unë s'kam druar asgjë. Legalizime janë një proces, i cili nuk ka të bëj si që kanë konceptuar këta, dhe si që kanë vepruar këta, dhe prandaj kanë ngecur, thjesht me faktin që jep letra një shpi. Lëre që kam bërë këta, ju si do e bëni? Jo, pra tani ta mbaroj, po tani, u që kjo padurim. Ju si do e bëni? Po, ata mbaroj. Po ta dinde e kështë të thënë? Në një orë në fundit, ne kemi folë vetëm 2 minuta. Po natyrisht, kjo është një zgjatim i konventës. Se në 23 qëshorë nuk... Po kjo është zgjatim i konventës, mo. Po pa tjetër, ne për këtë kemi ardhë. Po jo, po shalta qështë kemi ardhë ne për këtë. Legalizimet, po kemi ardhë këpim. Beqe dhe legalizimet dhe modelin, po dhe modelin ka një afat. Kur për ashtë këtë legalizimet, po? Janë, se shkoj dhe vonë dhe janë, kuptoj që janë... Po pra dhe të 20 minuta për pytje politike, po? Janë edhe më të lodhur se qitë. Legalizimet kanë një efekt në ekonomi të jashtë zakonshëm, në qovë se kuptohen si një proces i aktivizimit kapitaleve të vdekura, sepse pytja shumë e thjeshtë. Këta njerës që kanë ndërtuar nga 2 kate, nga 3 kate, pse kanë uri, pse nuk kanë bukë, pse janë të varfër, pse nuk kanë mundësi të shtynë jetën. Ata kanë pas një kapital që kanë të rështërri, gjithë shka kanë hedhë aty, dhe ndërko nuk kanë më mundësi të shtynë, se s'kanë asë punë, asë gjë. Ndërko që legalizimi i ati kapitali, pra këthimin pasurit patundshme, asaj ngrejine, bën që a i kapital futet në ekonomi, sepse këj person që ka shpin, dhe pra ndaj në procesin e legalizimit, do të nëzisim me shumë, shumë intensitet, dhe e kam thënë dhe përsërisht dhe këtu, do të drejtoj unë, dhe do të shikojmë, baskatë mi, do të drejtoj unë përsërisht. Keni qenë kunder, kur është bërë një legalizim. Nuk kam qenë asgjërë kunder, fjallën legalizim në Shqipëri e kam futur unë, Bashkia e Tiranës, sa për dini, Bashkia e Tiranës, unë me grupin në bashki, Artan Lamën e tjerë, kemi futur fjallën legalizim. E kemi marë nga Brazili dhe eksperienca braziliane, kur kemi propozuar që për të ndaluar batërdinë e ndërtimin pa leje, duhet me njëherë të bëtë një ligjë, të legalizohen këto që janë ndërtuar, dhe ajo që kemi thënë e urbanizim dhe legalizim, ajo ka të bëj me atë që e shofin mirë të gjithë tani ata që janë në prato zona, që urbanizimin nënkupton të planifikosh qerdhen, kopshtin, shkollën, të planifikosh qendrën shëndetësore, të planifikosh parkun, të planifikosh dhe mos i lësh ata në atë situatë që sot nuk e kuptojnë më se pse kanë ardhur, sepse edhe atë shtëpi që ju premtuan që do jepin letra nuk ja u dhanë, dhe ndërkohë nuk kanë asgjë nga këto. Ata zbritën nga
pjesë të varfa të Shqipërisë për të jetuar në kryeqytet, për të jetuar në qytet, për të qenë pjesë e qytetit, jo për të jetuar në një geto. Dhe urbanizimi është padyshim pjesë e legalizimit dhe procesi i legalizimit ne do t'na japi në fund katërvjeçarit, mbani më të mirë këtë që po ju them, në fund katërvjeçarit do t'na japi një shtytje jashtëzakonisht të fortë në ekonomi. Që do thot, në total tani, sa bën, kjo teoria sa bën? 800 milion, që flasin ne për kujdesin shëndetësor, është sot, me gjithë abuzimet dhe me gjithë plehun. Po. Dhe në qofë se, bëra shëmbull në Kosovës, ato që ne e për 300 milion, që arxojmë nga buqetit shtetit, nuk e bëjmë dot, Kosova e bën për 70, që a tregon kjo? Tregon që duhet të ndërtojmë shtetin në shëndetësi. Dhe ne do ndërtojmë shtetin në shëndetësi. Tani shtetin në shëndetësi, ne nuk e ndërtojmë dot këtu. Në sytë këtyre që ta shohin këta, se s'kemi ardhur me kazëm këtu të fillojmë punën. Ne do marrim votën 23 qershor dhe pastaj të gjitha këto do të testohen. Ne këtu prapë dojmë. E keni këtu prapë dojmë të fytet politike dhe se të shumë të tjetë. Legalizimet i ka bërë Brazilia apo Peruja? Cila? Legalizimet. Se të sove Brazilin si ka bërë legalizimet. I ka bërë Peruja apo Brazilin? Legalizimet. Dhe Brazili ka ndarë kupona për të varfrit apo ka ishte vëshën? Po pse këto preshtë njëra tjetën tani? Pse i pas ka bërë o Peruja o Brazili? Pse mërë Brazili pra si shumë? Ka bërë Brazili legalizimet? Se bumi ekonomik i Brazilit është ka bërë legalizimet. E para punës fjallë... Po të pysë Peruja apo Brazili? E para punës njerë? Jo, se pytja është spektakolare. Po pse si kam bërë dyja? Unë mora shumë dhe Brazili, do të flasë për Perun. Do të flasë për Perun, të gjitha vendet e Amerikës Latine që kanë bërë legalizime. Dhe që të thuash i Brazilit s'ka bërë legalizime dhe i ka pasur bërë Peruja, kjo pastaj është Zoti Rama, Zoti Rama, ju thoni o Zoti Rama. Zoti Rama. Peru pra. Se Ronaldo, Ronaldo e para Zoti Rama. Ronaldo de Soto i ka bërë në Peru. Ë? Ronaldo de Soto i ka bërë. Ronaldo de Soto ka bërë. De Soto i ka bërë kudo. Dakor. E para, edhe ti bën edhe këtu. Ne dini pse iku. Peruja quhet modeli. E dini pse iku Ronaldo de Soto? Me trëmbët ju ku ti? E trëmbëm ne, ha. Ne që ishim opozitë, trëmbi opozitë. Ishit për urbanizimin para legalizimit. Po, fat s'ke vënë tu. Sepse Ronaldo de Soto në gjithë filozofinë e vet e ka të lidhur urbanizimin me legalizimin. Dhe pikërisht për këtë arsye e dëgjuan dhe e përzuan. Po ne kam vetëm gubernator shkolla për ta bërë pyetje. U kam pyetje. Ja ta pyetja për pyetje. Meqense se mora. Jo më mora, po shifër nga Beqa nuk është 2 miliard, mund të jetë më pak. Ja tash. Dakor, model. Po mirë, po më thënë se. Mirë, do modeli tash, dakor, si modeli. Sa, sa. Po sa është edhe pyetja shifër. Ta mbaroj pyetjen. Tha që modeli është ai që do sjellë parat. Nuk ka rëndësi shifra 2 miliard, është një pikë ca. Do të hapni vende pune, do të fitoni 170 milion dollar, do të shufizoni me 3, prap do arrijmë këtë numër. Ky model vet, në vetvete, ka një faturë, pra ky model keni bërë një parashikim sa do ju kushtojnë buxhetin tuaj kur të vinin pushteta, për ndërtuar këtë model. Sa ju duan? Para se t'ju japi efektet, pra që t'ju japi efektet. Është edhe është kall kall, po çdo më thonë. Patjetër, patjetër. Ah, mirë. Prit gomar mbi bal, Nasradini. Është 4 vjet. Nasradini kështu e bëri. Është është 4 vjet. E di çfarë thatë, e di çfarë thatë çipar. Është 4 vjet. Këto llogaritë vogla thasën do bëj modelin. Është 4 vjet. Po pra po, ka një llogaritë. Është kur ka një llogaritë vogla do bëj modelin. Po kur hyn kur hyn për ndërtuar një model. Taksat janë 4 vjet, taksat beson se do bëj buxhetin tan. Kur hyn për ndërtuar një model, besoj e keni një parashikim. Atëre, sa për ilustrim, meqense se sot është e vërtetë ajo që thoni ju që nuk bëhen, nuk jepet efekti për një herë. Po por i kthem shumë gjë. Jo dhe modeli juaj vetë sa do ju kushtoj. 30 milion do japim çdo vit. Në vitin e 3 fillon balancimi dhe në vitin e 4 fillon efekti pozitiv i 170 milionshit. Po e moras vetëm si ilustrim për këtë, po po është 30 milion në vit. Marrë vitin e parë. Po pra në vitin e parë. Atëherë ju i preket pak disa nga ato që thatë. Një pjesë. Un ato që ju kishit cituar, sigurisht që programi është 4 vjeçar. Në pas 4 vjetësh ballafaqohemi dhe me arsimin 5% dhe me uljen e analfabetizmit dhe me shërbimin shëndetësor kombëtar që do të blej për të gjithë. Por është e vërtet taksa e biznesit të vogël, TVSH-ja inputeve bujqësore dhe TVSH-ja ushqimeve që kanë koston 21 72 90 janë që me 1 janar 2000 TVSH-ja dritave, se to janë pak, to janë pak. TVSH-ja dritave, shëndetësia po themi. Po flasim një herë GDP arsimi, ja 3%. Shikoj që një sekondë. TVSH-ja ilaçeve është 11 milion dollar. Një sekondë, një sekondë. Po është taksa apo? Po është 11 milion dollar. Do të pak tani. TVSH-ja për taksa. Jo, jo, uljen e. Po pra, do të thotë se pra, ja që qoka është një pjesë e shifrës. Mi pra që ka supertush me kjo gjë taksa. Si ti ka një bazë di. Ja ku e ke pra? Nuk e di asha. TVSH-ja shëndetësisë dritave. Po. Sa është?
Të vështirëja e dritave ka një problem themelor. 6% për konsumatorët. Pra nga 26%. Por ka një problem themelor të vështirëja e dritave. Shkon paralelisht me vënien dorë sa më parë në sistemin energjetik. Patjetër. Nuk bëhet tani. Jo, jo, bëhet që në janar. Do rregullohet sistemi. Janë gjithë ato tri. Por në janar gjithë ato që bashkëpunojnë. Po patjetër, në buxhetin e ardhshëm. Shqipëria vështirëja e sportës, taksa e biznesit vogël, të vëshëja inputeve bujqësore dhe të vëshëja shëndetësisë janë me bujqësore, a është akoma ashtu tani apo akoma? Jo më rivuri. E hoqi me një prill, e vuri me 2 maj. Për 32 ditë. Nuk ka mbaruar çili. Shqipëria është një vend që importon energji. Ja një sekond. Jo, e kemi të vëshëja energjisë. Po rri pra importon. Ta mbaron më. Po vëshëja energjisë pra qeverisje do të. Sepse urdhro, nuk mundi është kaq i gjatë dhe s'po themi mërzitshëm qeverisje, do të thësh konçiz. I mërzitshëm. Po prapo, edhe i gjatë. Gjithë shqiptar që ju mërzitëm sonte, por besoj se kemi arritur t'ju shpjegoj me gjithë diversantët që funksionuan për 4 orë në mënyra ndryshme ato çfarë ju ofrojmë për të votuar 23 qershor. Prapë diversantë. Në energji, janë 40% e njerëzve që nuk paguajnë. Dhe që janë shtuar, sepse dështoi privatizimi i nisur së prapë. Dhe sigurisht, kur të gjithë paguajnë, përballohet për familjarët 26% brenda 2014. Nuk kam asnjë problem. Kur ta blem jashtë me 20%, si do të shes problemi me modelin e ri ekonomik? Nga jashtë vetëm kam problem me inkoherencën e tij. Që është që do të jashtë një shtrisë në rrugën e programit me një program më shpenzues, pra tipik të majtës dhe ka kthyer rrugës me një program më taksues. Kjo është futur shkatorin rreth ose rreth. Është pa vërtet. Janë një pamundësie madhe dhe duke u kompleksuar nga kundërshtari politik nga lufta e përditshme, ka thënë njëkohësisht që dhe do bëj shumë shpenzime dhe njëkohësisht do heq shumë taksa. Këto dyja nuk qëndrojnë. Shiko. Pjesa ekonomike është pjesa juaj më jo realiste fare. Pa problem. Tash është komplet Nastradineske, do ja marr mandit modelin, termin. Funksionon modeli. Ndërkohë që mund të ishte një gjë shumë koherente, do të taksoj më shumë dhe do shpenzoj më shumë dhe jemi kaq në rregull. Shqiptarët e kuptojnë këtë gjë, e pranojnë ose jo, po edhe do taksoj më pak, edhe do shpenzoj më shumë, nuk bëhen të dyja. Sulla ke kishte 2 miliardë 10 herë më të madh se aritetika që të bëra. Fal, ka një moment që është e rëndësishme që janë marrëdhënia e Shqipërisë, mfal zotë Ram. Marrëdhënia e Shqipërisë me institucionet financiare ndërkombëtare. Do vëmë në një çik rend në këtë bisedë. Jo, po vëmë duhet për një për 10 minuta të kam. Tu ku kaluan në zotë Ram në fyerje në historira, po nuk ka rëndësi. Ka një moment si? Do vëmë çik rend, do ta mbyllim këtë bisedë me 10 minuta të fundit. Ka një moment që shumë, mfal, një minutë. Si më shumë, se u bë gjithë kjo bisedë tu tani. U bë gjithë ajo taksa më të vogla, shpenzime më të mëdha, rin bashk. Tash i prapë do flasësh. Po vetëm kjo është pyetja. A fole. Po tash na lej që të flasim edhe neve don, se më duket se ke dhënë ti qef me mësh me ata. Jo, jo, po tha diçka që duhet ta nënvizoj. Se kap dhe një material këtu që do t'ja jap mbas emisionit personalisht. Ashti, kompleksim në këtë ballafaqim ka pasur, po ka qenë kompleksimi total i palës tjetër dhe i kryeministrit, që ka ndjekur këmba këmbës programin ton. Këmba këmbës. Ato që Begja i ekspozoi, po që spati vëmendjen e nevojshme, së ndërpret. Je bërë si Gentilia që i bindesh Maradonës me shelma. Nuk mërë vesh ka futbolu. Unë kam topin dani, mlërë dani. Pse mbije në këmë? Mlërë të flasë. Që të më thënë? Mbije këmbës. E po, gjuaj e topin për të mlërë pra të flasë. Ske fol farë. Tani, se ku bëhë farë, jo punë. Tani, ajo që Beqa e ekspozoi qartësisht dhe nuk e pati vëmendjen e nevojshme, është që ne s'është absolutisht e vërtet që nuk kemi bërë një plan shumë të qartë dhe praktikisht llogaria e gjithë uljes së këtyre taksave del lehtësisht e përballueshme dhe për këtë arsye këto taksa do të ulen të gjitha qysh në vitin e parë të mandatit tonë, gjitha këto që po themi. Ndërkohë që kam shumë dëshirë këtu t'ju sjell disa shembuj. Këto janë zyrtare Bashkisë Tiranës.
nuk jam i autorizuar të përmend emra konkret, se janë emra njerëzish që kanë biznes vogël dhe që janë marrë nga zyrtarët, për të dhënë fund një hipokrizie dhe një maskarade që zhvillohet, përpunohet dhe pastaj ripërsëritet dhe ripërpunohet me historinë e taksave. Po duhet mi lini ato se emisioni tjetër nuk i lat dhe rezultonte që një nga ato faturat ishte detyrimet në parshme. Po lutem pra tani. Do t'ja u lë juve patjetër. U hoqën ato 60 tani. Po ju them, ka qenë koçur. Po ju them, janë këtu. Nëse nuk ka rëndësi është. Ai ka detyrimet më parshme. Kjo është janë detyra ndara. Pagu taksa bashkive. Jo, më janë detyra ndara. Detyra juaj është që gjatë gjithë kohës të jeni jo etik dhe të thyeni. Kjo del përpara. Detyra ime është t'ju duroj se do jeni një nga qytetarët e Republikës që unë të qeverisë. Jo, jam gjithsesi qytetar. Jo, në basit të qeshorit, është akoma më detyrushme nga ana ime që nëse do jeni kryeminist, duroj me qetësinë më të madhe. Se mund t'jetë dhe Ilir Meta. Tani, një ushqimore, taksa vendore e biznesit vogël, në vitin 2011, 83.000 lek, 830.000 lek, vjetër. Në vitin 2012, 143.000 lek. Tarifa e pastrimit. 83.000 lek në 2011, 123.000 lek në 2012. Ti verifikojmë ato tani? Taksa e tabelës e barabartë, do t'i japë në dorë. Po, i verifikon shkullaku në ABC nesër. Bara fiskale, bara fiskale. I martë vërtetë. Në 2011, 915.000 lek. Në 2012, 157.000 lek. Jo, pra këto nuk kanë rëndësi. Dhe të tila kam me një dhjetë këtu. Pysim zotin Basha kur të gjithë. Jo, jo, s'ka nevojta pysu shfare, po jam ka nevojta pysu. Taksat për biznes në vogël në bashkinë e Tiranës janë rritur të gjitha dhe më e rënda është që janë rritur në mënyrë arbitrare dhe abuzive. Pra, i kemi arritur një stadë të qeverisjes, që është stadi i shqelmimit të lirive dhe drejtave të njerëzit në mënyrë abuzive dhe spektakolare, duke mos ndryshuar ligjin, duke mos ndryshuar ligjin, nuk në paketën fiskale është e njëjta. Në realitet është kështu, sepse këto janë tabelat e atyre që paguajnë taksa në këtë bashki, që propagandon uljen e taksave dhe që i është qepur këmba këmbës gjithë biznesit vogël, duke ja urritur taksat dhe duke ju bërë llogari abuzive të gjitha. Kjo është kriminale. Po sulmoni njëri që ju ka mundur, zoti Raman, betejë drejt për drejt. Do s'ta hap temë tjetër. Tani, unë nuk po sulmoj njëri. Unë po atakoj publikisht një institucion tjetër të rënuar në raport me publikun, në raport me ligjin, në raport me biznesin e vogël të Tiranës, që sot po ja u them përsëri dhe juve mund të qeshni sepse kjo nuk është jeta juaj. Kjo është jeta gjithë atyre që përpëliten në ato qeshim, përpëliten në ato dyqane dhe sigurisht, nuk diskutohet. Kur njeriu vjedh, quhet që fitoi. A kupton? Kur njeriu vjedh zgjedhet, quhet që fitoi. Atëherë kur njeriu vjedh dhe fiton, quhet i fortë dhe quhet trim, dhe atëherë kjo forcë dhe kjo trimëri promovohen nëpër studio, nëpër debate, nga gjithë farsoj propagandistësh, dhe kështu çfarë fiton? Fiton psikologjia që kush vjedh zgjedhjet, kush është më i fortë, kush vjedh dhe ja del është më i fortë. 2003-shin. Ja hedh me gjykatë, se paguan gjykatë është më i fortë. 2003-shin e Dirama e vodhi Spartak Gjelës. U kryetar bashkia. Lutem shumë. Në bashki ka një 200 akuza për vjedhje, abuzime, korrupsion. Do të bëhet kryeministër. Ka bërë aleancë me gjysmën e qeverisë dhe e quan veten të pastër, ç'a të them? Mund të vinë edhe na thotë ne propagandistë, ka njerëz që flet. Më fal. O mund vinë edhe fatura, mund vinë edhe fatura nga Elbasani, nga Vlora, nga Durrësi të tilla. Pra, jo nuk vin. Nuk vin. Shqetësohet, jo nuk vin. Këto fatura që i vënë këtu po diskutojnë. Shqetësohet për Lulin, mos u shqetëso. Nuk shqetësohen për Lulin, shqetësohen për respektin që nuk na tregon. Jemi katër veta që bëjmë pyetje dhe s'marrin përgjigje. Po s'ka përgjigje, s'ka përgjigje. Po s'ka përgjigje, nuk më
Deputetëve të arshëm, Partia Socialiste janë njerëz të pasur. Nëse ti ke gjetur 20 altruist që këtë 5% e vetë doja falin ti 95%, bravo të qoftë, të lumtë. Unë nuk njoh njerëj aq më tepër 20 vet brenda një grupi parlamentar që të pranojnë këtë program që ja u merr atyre dhe ja u shpërndan të varfër. Për më tepër që pjesa më e madhe atyre që janë aty kanë pas direkt të bëjnë me Bashkinë e Tiranës. Nuk i akuzoj. Po, kam punu me Bashkinë e Tiranës. E para punës njërë, sa për djeni, ka një gjë shumë thjeshtë në të pikë. Ima, po të them. Se përmëndët diçka, po unë nuk do të cujmë të gjëra, që pasë që... mund 200 akuza, unë kam shumë të epër se 200. Po. Jo 200, shumë të epër se 200. Dhe edhe ju jeni pjesë e gjithë kësaj fabrike. Problemi është i thjeshtë. Këto akuza... duan vërtetime, sepse... Po, pra, dakor. Nuk flasë për akutë, sepse, për shumë, do t'ju them disa shifra këtu shumë thjeshta, jo më shifra, konkrete. Anëse duan vërtetime akuzë. Po, ja, më falë i sekundë. Më sole shëmbullin asaj grupë vajzës Labinot që i kishë kuar para për të marrë një vënd punë, dhe thej që është e vërtet, sepse e tha para kamerave. Ka dalë biznesmen ndërtus nga Tirana, ka thënë para kamerave akuzë. A i biznesmeni që ka dalë, ishte i marë pengë dhe ka ardhëm, ka kërkuar dhe në pjesë. Ajo vajta që erë dhe ke konvendat ju e ishte e lirë. Unë flasë për tjetër gjë, nuk ju në këto. Unë duhet theksoj njësa gjë janë shumë të rëndësishme. Për gjithë fabrikën e akuzave të Baltës, në 10 vjetë Bashkia e Tiranës, du të bëjë një rezume sot tu, sepse shofë që është futë dhe Bashkia si element në lojë. Se ke ka që frikë të Bashkinë? Jo, se kam frikë fare. Jam shumë krenar për vite në Bashkia e Tiranës. Dhe në 10 vjetë, Bashkia e Tiranës, e drejtuar nga unë, që flitet për monopole ndërtimi, ka dhe 926 leje për 426 subjekte. 426. E para. E dyta, me fakte këto, leti marin, t'i vërtetojnë, janë të vërtetushme, si betonizimi Tiranës, si përfaqa e ndërtuar në Tiranë nga këto 926 leje, dirisasht, është 1.2% e qytetit Tiranës. Dhe bëhet një qërodi dhe një nga trese madhe, se shikohen gjithë palatet e betonit që janë hedhë, nga Unaza e reja tje që së shfarë Tirana, nga Farka, nga Dajti dhe i llogaritën e gjithë Tiranës. 1.2%, pra si mund tjetë betonizuar qyteti me 1.2% së përfaqë. E treta, dëgjohë sot. Ato kanë bërë vetë vrapë. Dëgjohë sot, nuk është e vërtet. Dëgjohë sot që pas kanë pësuar dëmë pronarët, janë 10.000 pronarë që kanë përfituar nga këto ndërtime. Dhe Bashkia e Tiranës në 10 vjetë janë të verifikuara ka prodhuar për bugjetin e shtetit 175 milion euro, për vetë vetën 7 milion dhe ka hapur 317.000 vënde pune. 317.000 vënde pune në 10 vjetë. Dhe e fundit fare, se këta e kam më merak nga gjitha. Unë ju sfidoj juve gjithë këtu të nxirni një pronë të vetme publike, që Bashkia e Tiranës e ka marë dhe e ka përdorur për palate. Ndërko që Bashkisë Tiranës nuk i ka kaluar absolutisht as një loj pronë tjetër publike, sepse që të përdorësh pronë publike, duhet a disponosh. Pronat i ka disponuar historikisht Ministria Ekonomisë. Abra, Bashkisë Tiranës nuk i është kaluar kur dhe nuk është njërë kur e shteta mjësikur. Lulishtja e Tajvanit? Lulishtja e Tajvanit është një ngrejin e rikonstruktuar mbi ekzistusen. Tani, ajo që po ju them, e vetë mja pronë publike, gjose shërëndësishme, e vetë mja pronë publike që i ka kaluar Bashkisë Tiranës, është prona në të uzinës të rëtëtore dhe Bashkia Tiranës ka bërë modelin e vetëm europian të banesave sociale, 400 apartamente, të cilat sot e gjithë ditën mbahen mbyllur dhe të gjitha do familje në nevojë
që ne i morëm dhe i listuam me një set kriterisht transparente, hodhën rrugë dhe akoma s'po i dajë. Rama, e keni humbur betejën për kryetar bashkie, unë nuk konkuroni për kryeministër. Unë nuk kam humbur asnjë betejë. Po më keni humbur si kryetar bashkie. Dhe unë po ju them deri tjetër. Po ajo edhe i gjën fund. Po janë kolonat pron publikash apo? Po tjetër, cila nga kolonat? Ke kolona ty s'ai. S'ka ndërtim me kolonat. Po çfarë është ajo që shet aty? Atë shko pyet ata që ja kanë lehen. Ajo është e përkohshme në gjitha rastet, por gjëja që po ju them është kjo. E fundit është kjo. Në qoftë se për të fituar zgjedhjet, duhet të dhunosh një popull tërë, duhet të dhunosh një administratë tërë, duhet të mbyllësh shkollat për të nxjerrë në miting nxënësit dhe mësuesit. Duhet të shkosh dhe t'i bësh presion të gjithë atyre që jep një rrok, më trego kartën, më trego votën, më bjer njerëzit, hajde ke zyra Partisë Demokratike. Duhet të vjedhësh votat, duhet të blesh votat. Kjo vlen dhe me bashkitë që drejtohen nga ju. Do ta mbaroj, ta mbaroj. Qofse për të fituar zgjedhjet, duhet bësh gjithë të maskarat, unë preferoj të mos fitoj zgjedhjet. Sepse kjo jo nuk është fitore e zgjedhjeve. Po s'doni të fitoni shpuna juaj. Merrni këtë deklaratë siç po e them. Dhe është turpi në histori i të gjithë atyre që flasin në emër të opinionit publik, që certifikojnë hajdutrinë e zgjedhjeve, si në 2009-ën, si në 2011-ën, duke thënë, ky humbi, ky fitoj, ky është i fortë, ta rishoj. Ky humbi, ky fitoj, ky është për dajnë sojnë. Kush është jam shumë i lumtur që mundam mundësia ta them këtë këtu, të ky emision, besoj që mund ta mbyllim në nderë dhe në respekt të gjithë secilit, por ajo gjë që unë përsërisë është kjo, është turpi në histori i të gjithë atyre që mbas shëmbjes regjimit komunist kanë pasur lirin për të folur dhe këtë liri e kanë shpërdoruar dhe në pikën ku kanë justifikuar hajdutët e zgjedhjeve, ku kanë quajtur hajdutrinë e zgjedhjeve, trimri, forcë, po keni, bravo, po e tjerë. Po ju pronarit drejtës publike, kjo, më sotëram, nuk keni ju pronarit drejtës publike. 2001-2003-in. Jam shumë i qetë tani. A u votën në 2001-in? Se ju e keni është turpi në histori, edhe ju e keni atyre që kanë justifikuar, edhe ju e keni shpërdoruar, edhe atyre që kanë, ju e keni manipuluar opinionin, keni shpërdoruar lirin tuaj. Asnjëherë kur. Mersisht, s'keni folur kur janë vjedhjet. Keni nxjerr stafin e bashkisë, keni rreshtuar si ushtar për të goditur Fatosmano. Brenda partisë, imagjino për pushtet. Pas vitit 2005 nuk kanë vjedhur më zgjedhjet në Shqipëri, janë të tjera të ndershme. Partia që lidhet me edhe ato që keni fituar ju në 2007. Jo, pyetje jo mentor, po ke koment. Ato që kanë fituar bashkitë tuaja. Se pyetje. Po, ke një koment të shkurtër, po. Jo, është fryu dufën shqyr. Jo, se zduf ky. Po të flasim tani 2 minuta, po se vetëm ke fol. Jo, është vërteta e hidhur. Po fitove nga mundësia ta thua ti fole pa fund. Që lirin e fjalës e ka përdorur për të turp në historinë e Shqipërisë. Për të legjitimuar pushtete të vjedhura dhe ja ku është Shqipëria sot. Kush e ka dashkëllën e shusë Shqipëria? Kush e ka bërë? Nga pushtete e vjedhura, nga hajdutëria e zgjedhjeve, nga kjo batërdhi që bëhet për ditë, dhe në vend se çdo ditë këta njerëz ishin në krysh përpara opinionit publik, që i marrin mësuesit i çonin për mitingje. Ku i keni ju sy? Nuk i shikoni ju kur mbyllin shkollat? Po ti çka ke bërë? Po ti çka ke bërë 2001 në 2003? Çka i mbushesh? Epa kjo është. Po ti çka ke bërë 2001 në 2003? Bën një autokritik, më thua njërë në falë për një gjë. Kur? Po thua njërë në falë për një gjë. Thua njërë në falë për një gjë. Kur? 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 Një gabim. Kur? Një gabim s'ke pranu. E kupton, arritën në fund, fletë me atë lojtoni, në drejtosh në, si për jemi në, drejtojnë mua të fjalë. Dakor? Jo, ja drejtoj të gjitha atyre thash që ka propaganduar të turp një histori. Të gjitha atyre, Teselia Partis, drejtoj çfarë? Teselia Partis. Këtu ne jemi turp një histori i atyre që bëjnë opinion. Po mirë, ja, e vëmë flet, flas, nuk dëgjon njerëz dhe nuk fiton ti e the atë që do të thojë. Turp një histori. Po, shumë turp, shumë turp. Por problemi është kur të pyesim se si do ta ndryshosh, ti nuk je përgjigje. Po ta vëmë, e vëmë në përgjigje. 3 orë. Si sot ja. Edhe sim në shëndet. Edhe në taksa në buxhi. Modeli sudës. 4 orë se kuptove. Piramid pa sa. Ishte përgjigje. Ose vetëm atë njefti vetëm ashtu ditë po normal ditë të dorë. Po atë njoft. Në Shqipëri, në Shqipëri. Po sundesh shifër bek atë. Po dash shifër. 10 herë kishë gabim. Po tani atë tela. Ne spata do themi ne. Ka ta pranoje jashtë kamerës. Po, tela. Në Shqipëri është një parti pensionistës, ishte me ju, ka kaluar me PD-n tashi. Në gjithë botën ka parti pensionistës. Kryetarët e partive të pensionistëve në gjithë botën premtojnë. Do fitojmë zgjedhjet, na votoni ne, do dyfishojmë pensionet, do trefishojmë pensionet. Askush nuk i voton, as pensionistët vetë. Pse? Sepse e dinë se ato gjëra nuk realizohen. Në rast se premtimet që mban këtu për uljet taksash,
Dakor, nuk ka një kosto financiare, as kusht nuk mendon që këto premtime do realizohet. Dakor, nuk ka. Ta thash sa kushton vitin e parë dhe ku gjejnë paratë. Nuk ka buxhet 2014. Guvernator, mund të më japësh pyta të parin fare, as kusht s'da mundësi të përgjigjesh. Mund të më japësh një përgjigje, sa janë kostot e gjithë kësa historie, dhe a mundet një njeri në Bathore që ka bërë shpinë, e ka legalizuar, t'i japi banka kredi, në këto kushte që është Shqipëria. Këto kushte kur? Këtu do dëgjosh këto kushte kur? E kishe pjesë pra them, legalizimet do jenë bumi. Se do fitojmë. Kush bank do japi? Se do fitojmë si mendon ti? Do fitojmë se janë këto kushte. Jo me fjalë pra, jo me fjalë për ndryshuar kushtet, patjetër. Cilat shifra? 21 milion biznesi vogël. Do të kumbullosh biznesi vogël dy TVSH-ja inputeve. Ja ku ke shifrën, ja ku je. 90. Faleminderit dhe mirupafshim spotet publicitare më herë pas tyre për mbledhje aktiviteteve ditës. Natë e mirë dhe mirupafshim. Faleminderit të ftuarit në studio. Prezantimin e kandidatëve demokratë që do të garojnë më 23 qershor për Partinë Demokratike në Poliçan, e nisim një lajm të mirë për banorët e kësaj zone. Shqipëria, këto ditë, ndodhet në prag të një vendimi të jashtëzakonshëm historik për gazetësin transadriatik, projekt energjetik më i madh i Evropës, i cili kalon në rrethin tuaj. Vendimi do t'jetë për zgjedhje etapit si projekti që ata do të mbështesin. Dhe ju këtet do t'a mirë një vesh gjatë ditëve që vijnë. Dhe si shtë kryeministri, ky investim gjigant do të të mirëqenje dhe punësim për qytetarët shqiptarë. Ky projekt do bëj të mundur gazifikimin e çdo familje shqiptare do ulë kosto dhe jetesës për ngrohje dhe gatim me gaz në ndërtim në tapi, do të punësohen mira e 10 mira qytetarë shqiptarë. Votën e banorëve të Poliçanit e kërkoi për programin e 4-vjeçarit të ardhshëm, por mbi të gjitha edhe për kandidatin Astrid Velia që garon në siglën e Partisë Demokratike në këtë zonë. Këtu tek ju në garë është Astrid Velia, nga ana tjetër është Fidel Ylli, të dy keni të gjaku të tuaj. Fidel Ylli është një miliardier i cili humbi mandatin në parlament sepse radion e ti ja dha motrës duke shkelur kushtetuten dhe bërë atë milionere bretanas. Astrid Velia, edhe ky është biznesmen, por me parat e ti hapi universitetin e parë në Shqipëri me tarifa publike për ju. Një mesazh e kishte edhe për dyshe në Rama Meta. Ju duhet i kërkoni zotit Ilir Meta ta sjell këtu në të sheshe di Ramën dhe të kërkoj të falur për fyrjen me geografi. Fitore, fitore, fitore. Artistët e Beratit ishin ata që dhanë nga Lapardhaja mesazhin për të votuar më 23 qershor kandidatët e Partisë Demokratike. Do fitojmë apo jo? Do votojmë numrin 44, deputetët e qytetit tonë të Beratit, Partinë Demokratike. Kryeministri Berisha premtoi se në mandatin e fitores, programi demokratëve parashikon finalizimin e dy prej projekteve më të mëdha infrastrukturore në vend. Boshti i Jugut dhe rruga e Arbrit ja dy projektet madhore të 4 viteve që vinë. Dhe ne nuk do pranojmë kur që Berati, ky diamant i trashëgimisë son, të qëndrojë si xhep. Ne do i presim malet, do i çpojmë me tunel. Një ftesë të veçantë kryeministri kishte edhe për socialistët e Beratit. Ftoj socialistët e qarkut Berati. Ne i mirpresim ata. Vote e tyre do të jetë infrastrukturë, ujqelsa, shkolla, ferma moderne, do t'jetë zhvillim. Jemi dëshimi, jemi dëshimi, të gjithuar ti bashkoj. Me moton Komuniteti Tiranës për një rilindje shqiptare, përfaqësues autokton të familjeve të kryeqytetit, jam mbledhur në një takim të organizuar nga Partia Socialiste. Pandeli Majko, i pari i listës së kandidatëve për deputet në kryeqytet, u ka kërkuar tiranësve që bujarin për dhëndrin e tyre Edi Ramën ta shprehin edhe me vot. Si shton
shta bën krushia, shta bën as fëmia. Kështu që keni dhënë nuse dhe dhëndurët tani do qeverisin të ardhmen e Tiranës. Gjysma më e mirë e Tiranës, siç preferon ta quajë ai vetë në publik bashkëshorten, Lindën, ka folur gjatë për prejardhjen e saj Tiranëse, për shtëpinë me qerpiç dhe për pusin me ujë brisk. Edi më pyeti para 2-3 ditësh edhe më tha që Linda ka një takim me Tironcit. A ke dëshirë të vish ti? Me thënë të drejtën më shkoi më një herë mendja tek obori i shtëpisë së fëmijërisë time. Me avli qerpiçi, me lule trëndafilash, karafilash, me aromën e selfionit dhe hidrëshas. Zonja Rama foli gjatë dhe për bashkëqytetarët e saj të dalluar në shumë fusha. Pa u shquar në asnjë rast si protagonist të shkeljes së oborit të tjetrit, Tirancët i kanë ofruar në dekada qytetit dhe shoqërisë talentin dhe përkushtimin në profesionin e tyre. Tirancët i kanë ofruar mjekësisë shqiptare emrat mëdhenj. Të gjithë ata merituan dhe morën vetëm një çmim. Pa letra, pa medalje. Çmimin e mirënjohjes së thellë qytetare për të gjithë ata që i shërbyen gjatë karrierës së tyre. Ashtu si Majko edhe Linda kërkoi votën e Tironësve për Ramën në 23 qershor. Gjyshja ime thoshte, masi ti ngjosh fjalët tjetrit, vrej punën të keqen nona. Dhe puna e secilit sot është që masi ka ngjuh fjalët, vrej punën e vet si qytetar, duke votuar që punët në oborin ton të shkojnë ndryshe. Tirana s'do jetë më kur ajo që ishte. E jap se sot zdesha të jem krenare thjesht në krah të Edit dhe shumë mirënjohse për gjithçka ai ka bërë për Tiranën, po desha të flas si njëra nga ju, po për trokitur me fjalën time në portën e oboreve të Tironcëve. Është koha të vreni punën me vot. Fjala e Lindës pati një vlerësim të veçantë nga Rama, që pranoi se shoqja e konkuron dhe në oratori. Tashi u komplikua pak puna se zakonisht thuhet omëlsina në fund, po mas omëlsinës s'ngjen asgjë. Edhe unë tashi jam mas omëlsinës. Lita në fakt më kapim befasi, se më tha në qofë se më vija të ju ndo flasë. Edhe nuk e prisja të gjoja këtë fjalim, që me thënë drejtën më bërit ndjehem në vështirësi edhe pse e kam një farë ustalliku për të do fjalime. Dhe duke folur të mamë si që ka hije një dhëndri me tonet të ulta, Rama u kërkoj banorve të Tiranës të besojnë qeverisjen e Shqipërisë. Ka momente në historinë e një vëndi, kur zgjedhjet janë më shumë se sa një zgjedhje mes palësh. Dhe ky është një moment i tillë. Janë zgjedhje mes rënimit të mëtejshëm për gjithë dhe një rilindje të gjithëve bashkë.